Mirë se vini në shtëpinë e madhe të Big Brother. Ti spondiet mirë? Du dal prej kësaj shtëpisë. Është një debat i fortë. Every move you make. 24 vite më parë, producenti John DeMol krijoi Big Brother, duke u frymzuar nga një eksperiment amerikan, ku një grup shkencëtarësh u izoluan nga bota për t'u vëzhguar nga kamerat. Viti 1999, Holland, 9 persona, 100 dit në urdrat e vllajt të madh. Me 24 kamerat e instaluara gjithandej, ky ishte Big Brother, që emrin e mori nga romani i George Orwell. Në Shqipëri, Big Brother nisi transmetimin në shkurtin e vitit 2008. Një 10 edicione, dy prej tyre me personazhe VIP. Edhe kur e bëre të më pranojnë mua dhe homoseksualitetin tim. Gazeta ka shpreh të shoh. Ndokujt i duket një program banal, por publiku e ka dashur vazhdimisht. Suksesi lidhet me dëshirën e hershme të njerëzit për të parë tjetrin nga vrima e Chelsea-t. Në mbar botën, Big Brother e ka ndjekur më shumë se 2 miliard shikues, rekord audiencë edhe në Shqipëri. Big Brother VIP 2 për 4 muaj numëron 501 milion shikime vetëm në YouTube. Gjatë episodeve Prime, reklamimi ka arritur deri në vlerën 100 euro për sekond. Katër ditë para finales, pyetja që bëjnë të gjithë, kush e meriton çmimin e madh? Shikojmë një spektakël shumë të zjarrt sot. Kemi fitues të edicioneve të kaluara, banor të këtij edicioni. Kemi gazetar të njohur, kemi familjar, të gjithë do bëhen bashk për një spektakël shumë të madh. Prandaj ju duhet bëni gati kokoshkat edhe çfarë keni më afër, sepse parashikohet që duhet të gozhdoheni para Top Channel. Jemi vetëm 4 ditë larg finales së madhe së Big Brother VIP Albania 2 dhe ne si rallë herë këtu në Fan Club do të kemi një zonë tjetër quhet Fan Zone ku janë mbledhur dhjetra tifoz të çmendur pas 4 finalistëve Luizi, Efe, Dea dhe Kriste. Ne do të lidhemi vazhdimisht me ta dhe gjithçka rreth Fan Zone do të na e përcjell në studio zëri që ju e dëgjoni shumë shpesh në Live from Tirana në Top Albania Radio. Por dhe kolegu im simpatik, Eni Sheu, sot live from Kashari. Mirëmbrëma gjithë. Megi jam me fansat e tu në Fan Zone. E beson me fansat e mi? Po, Megi. Super atmosferë, Eni, si duket situata aty? Është një surprizë, gjithë energjia që do të përcjell për gjatë gjithë transmitimit sot Fan Zone, me fansat e 4 finalistëve kemi këtu fenomenin e këtij Big Brotheri. Kemi fansat e Kristit, qershizat e Deas, edhe familjarë dhe fansat e Efit, Efi Bisha. Ajde, si duket, po ngrisen me njëri tjetrin apo janë në harmoni? Janë shumë të qetë, koti kemi paragjykuar, Megi, që janë të dhunshëm, janë të kulturuar, aq mirë, për shembull, mund të bëj një provë live tani. Çuna, ju vetë Luizi, sidomos, unë si shoku i Oltës, më keni shani çike? Ua, po ne pas që jemi trem kot. Megi, për para se
të kaloj tek disa momente me dua zonjën Bia për shembull ta kem këtu, po ka mikrofonin, do iki ta marr më prap. Dukesh i yll sot. Kompliment këtu për këtë spektakël shumë madhështor për Luizin e madh, për Luanin ton. E ke djegun e jetë gjellë. Duke parë Luizin. Oh, sa herë, fasule di herë gjithmonë. Po fasule duan kohë, edhe fasule. Po fasule, po mish me bizele i kam djegur. Një porosi që do ja jepje ose tre. Këshilla që do jepje Kjarës kur të shkoj nuse në shtëpinë e Luizit. Ha, më Kjarës do t'jap nëna ty porosi. Kjarat, ke që nëna. Ke një brillant në duar. Ke një kristal. Ma bashkëforte, të kujdesesh për të si nëna që kujdeses për birin e vetën. Bravo. Okej, Kjara do dalim me shoqet apo do të rivetëm në shtëpi? Jo, të dali. Po, pra, po un jam më vjer moderne, nuk jam vjer kështu do si do. Ose nën, se po pra se e bëre Luizin. Okej. Jo si djalë. Nëna Bia, gjithë bashkë do e shijojmë sot këtë mbrëmje. Megi përpara se të kaloj linjën, dua edhe nga disa vajza nga Kosova kanë udhëtuar 400 kilometra për të qenë sonte me ne këtu. Wow, ky është fenomeni Big Brother. Përshëndetje, jemi nga Honia Lezit për Kosovës. E kemi ndjekur Luizin 24 me 7, edhe pse o desh 2 orë me flejt, me shku në punë, po prapë me vazhdu me shiqu, edhe ka nga puna, shumë se ndë kemi lion brapa. Luizi është në që nga kam punë mundje mirë, për shumë sene si kemi mësu për i ti batutat e sene që në fakt edhe kemi pas, unë e kom pas edhe kom mund motrën një janar, edhe me batutat e Luizit më ka bo që mundim pak ma mirë. Me kalu dhimbjen që e kom pas. Me energjin që nga karakterizon nga studio e fansave, kalorim linjen direkt në studio. Faleminderit Eri, do lidhemi sërish bashk. Kjo është e gjithë magjia e një reality show si Big Brother, që me gjithë dinamikat e veta, me gjithë personajet që kryohen dhe bëhen, ka që të mdhenjë dhe flitet gjithë ditë për ta, ka dhe histori shumë të bukura njerëzore, që me sa duket edhe Big Brother në dimon, edhe në dimon njerëzit edhe për të kaluar problemet e veta në përditë shmërin e tyre. Ndërko, me ne sot në studio, si për herë të parë në këtë edicion, por jo për herë të parë në këtë skenë, sepse këtë skenë e një shumë mirë, jo më si regjizor, por si iftuar i jonë, një spiun i vogël i produksionit po shpresojmë me ne, Eduard Grishaj. Eduard, mirë se erdhe. E gjenë të qita. Ajo është karigja e tuesis, ajo është vëndë ytë. Uri me njerë, gjithve bashkë, gjithë... Me kemi në brëma, mirë se gjej ty dhe stafin e fan club, por, si me thënë, kam marrë tek studia jonë. Që që mirë se erë dhe ty të studia jonë. Mirë se nga gjetët. Dhe tani që po bëja këtë rrugën, se bëj shumë debate marbanën kufje që gjatë transmitimit live me vjen këtu dhe i them këthe dhe i herë, po që i ka vërtit rrugë gjatë dhe s'ka faj që përton ta bëj 10 herë mërëna natës. Eduard, ka qënë një Big Brother i 1 milion surprizave, të papriturave, ti ke bërë një parashikim për pare se këtë Big Brother të fillonte. Ti ke thënë që... Mërë kam thënë që në fillim Big Brotheri, që këtë do t'jenë Big Brother jarë zakonëshem, ishte shumë i mirë Big Brother që shkoj, por ky do jetë akoma më i madhë dhe doli kështu, sepse nuk është si ishte një rasti ose ne bëjmë kështu parashikimesh, por ne e dinim që të përgjithja kastit gjithë si staf që të jetë një kast i jashtëzakonshëm, e dinim gjithë potencialin që kishte Luizi që për para, që do ishte një lojtar shumë i fort, po ashtu e dinim dhe Olten dhe kishim ca lojtar që e dinin që do t'jenë t'jash zakonqëm dhe do bëjnë një rrugëtim shumë të bukur që do knaqej shumë edhe publiku që do i shikonte nga ekrani. Shumë zhurmë ka bërë për ty Big Brother, po për ju që jeni pjesë e ti, jetoni me të gjdo ditë për 4 muaj, cili ka qënë momenti më i vështiri këti rrugëtime? Ka qënë se sa më të fort janë lojtarët e që më vështirë bëtë dhe për ne që jemi mbrapa tyre,
ka pasur shumë momentet të vështira, por ka knasia ka qenë shumë e madhe gjatë gjithë procesit punës, por një nga ato momentet që mbasi ja vlen për ta specifikuar është që nga që populariteti u bë shumë shumë i madh dhe mbase ofendimet e mëdha që jo ne si staf se ne jemi mësuar dhe nuk na bën përshtypje kjo gjëja, por për prindërit e konkurrenteve që ishin në shtëpinë Big Brother, kjo u rëndua shumë para pa kohëve, tani ka filluar është ulur, tani njerëzit janë ndërgjësuar, por kur shikoje që kërcenoheshin bashkëshortet e konkurrente ose fëmijët ose prindërit në mesazhe se në përgjithësi kjo ndodhte zakonisht në mesazhet online. Dhe ata janë të parët që e vuajnë. Dhe ishte atë parë që e vuajnë. Ajo ishte, si më thënë, një farë sikletit edhe joni që mundonim t'ja u tregonim që kjo është thjesht një lojë që edhe njerëzit e shikojnë shumë me tifozdek gjën, por çdo gjë do vinë dhe normalizohet dhe kështu ka ndodhur. Okej, tani kam ca pyetje blitz për ty. Pa. Që mund t'i përgjigjesh vetëm me po ose me jo. Tu i bie që jam të lloma rrëfimit, ti bie. Si? Tu i bie që jam të lloma rrëfimit apo jo? Po, çka ke pëlqen? Jo, që e ka interesante. Do lajnë hakat më të tjerë. Se imi mësuar nga u bëjmë tjerëve, vërë se imi mësuar nga bëjmë ne. Kështu që, ja. Tani kemi shumë dilema për finalen, edhe presim që ti zgjidhim me ty, shpresoj ti jeshtë transparent me ne, se e vlerësojmë transparentën. Produksioni është shumë transparent. Atëherë, kemi disa pyetje edhe që qarkullojnë në rrjetet sociale, sot do të vendosim që se janë ose jo të vërteta. Një, finalja e madhe e Big Brother VIP Albania 2 do të mbahet në stadiumin Air Albania. Ishte edhe si mundësi për të bërë në stadium, por duke parë se ne kemi mini stadiumet tona... Tabelën, pa tabelë, s'ta pranojnë përgjigjen. Po pra, ja, ti bëj një këshu për para, një hyrje. Por duke parë se ne kemi disa mini stadiume këtu të studiet top, që në dhe thame pse mos ta bëjnë të shtëpia jonë. Kështu që... Jo. Ja, okej. Biletat e finales kanë shkuar deri në 1000 euro. E kam të gjuar shumë këtë punë e biletat se është bërë shumë tërkuz kjo biletat 1000 euro. Këto do jenë rrëth 150 vendet që do kënë mundësi ata fatlumë që t'jenë adre finales, që do t'jenë një finale shumë veçan dhe jashtë zakonshme. Nuk do jenë thjesht për qenë në studio, por ata do jenë edhe pjesë e shpisë Big Brother, mbraba ata kanë mundësi për t'i takuar nga afër njerëzit e cilët kanë jetuar me ta me muaj të tëra duke i parë nga ekrani, pra është një bilet shumë e veçantë që besoj që nuk do harrohet asnjëherë në jetën e tyre, të atyre që do marrin pjesë tek finalja Big Brother. Është një paket all inclusive. Po, është all inclusive. Okej, pra po. Po, ka dhe për t'irë dhe për t'hangër. No, ja, vleka pra, dar ka vitit ri. Po. Janë shitur deri tani rreth 500 bileta? Jo, sepse nuk ka 500 bileta, janë rreth 150 bileta. Kështu që kush i ka paret ato bileta që besoj që base kanë mete edhe të fundit. Ti ke filluar të flasësh më shumë Shkodranë që në këtë periudhë prej Luizit. Të them drejtën ne që vim nga... Po, apo jo? Të them drejtën ne që vim nga Veriu e kemi shumë vështirë të ndrojmë gjuhën, sepse ngella jo pjesa saj që ne kemi jetuar kur kemi qenë në Veri. Por, këto muajt e fundit, duke dëgjuar 20 orë Luizin duke i sikur po e pim kafen të kë pedonalja në Shkodrë. Kështu që, base po. Po, banorja më të ka njoze këti edicioni, Olta Gjigjaje. Besoj që ka se një nga më të ka njozet, por ka pas edhe të tjetë ka njoz. Vëndin e dytë pas Oltës, ku shën banë? Vëndin e dytë Tan Brahimi. Po, shumë problematik. Tan Brahimi erdi një moment, erdi një moment që mu bës si fëmija në kopsht. Vete më thirrin, o edi, këtë Tan Brahimi do me dalë. O tanë pëse do me dalë? Ja se nuk po dalë. Kur shkote do me dalë? Do me arë, do me hysin, lidhe me pringë, shumë që ka këtanë me i bezdishmi. I keni lastuar? Pa, shumë lastuar kanë qenë këtë vit, por zdo zëmë mend për vitet e tjera. Ore, po mirë, një ka shëfen tjetër. Pa. Ti dore, sa ere ka takuar Oltën të dhoma rëfimet? Dori nuk e ka takuar Oltën asnjëherë, me Dori është bërë legjendë jashtë me... Ska mundësi ti mendon që gënjej në TikTok? E këti Big Brotherit, unë nuk kam TikTok fare, nuk e di, por po them ata që kam dëgjuar unë, se më thallë dikush një ditë që ishe zile me Dorin, si kështë dalë dikun nga këta TikTok, dhe them tani realisht, sincerisht, si thot njëra, sincerisht, realisht, që unë kam takuar shumë të afer të konkurrentet që janë mrenë, dhe Dori është një nga djemë më të dukuar që unë kam takuar... E aprovoj këtë edhe unë. Gjallë jashtë zakonshëm, që kam takuar nga afrë, që kam pas mundësi
kur ka sjell çunin që kemi bër klipin edhe këto surprizat okay. Për atë. Pikpyetja më e madhe. Kiara dhe Luizi martohen të shtunën. Pa. Po. Edhe thua kaq i qet. Kiara dhe Luizi kanë 7 herë që martohen atë natë, kanë as bok kështu, si gjë normale. Po mirë. Por ndryshe. Jo. Deri tani Kiara dhe Luizi kanë bërë prova generale, tani erdhi momenti që të bëjmë ti lejmë provat me një anë dhe të fillojmë me gjërat zyrtare dhe gjërat e bukura. Ata okay. E kanë zgjidhur vet, do duan të bëjnë diçka më zyrtare dhe ne do bëjmë më të mirën që ata ta ketë një natë paharruar dhe një natë jashtëzakonshme dhe do bëjmë diçka shumë të bukur në final. Do një surprizë shumë e bukur për ata të dy. Okej. Okay. Me po dhe jo, Amosi dhe Deja takim special në finale. S'po lollë me koment këtu, po them jo. Jo. Gala Motra e Kristit do të performojë në finale. Jemi duke u përgatitur për surprizën e Kristit sepse para pak ditëve u zyrtarizua dhe që ishte i katërti që dal finale, por edhe për Kristin do bëhem një gjë shumë të bukur siç i ka hija ti, sepse është djalë artist, djalë qytetar dhe i meriton një surprizë shumë të bukur në finale. I dashur i Efi do të shfaqet për herë të parë për ta surprizuar të shtunën. Jo. Çmimi i madh ka shkuar 100.000 euro. Çmimi i madh nuk është kërkon deri tani, por do bëjmë përpjekje duke ju lënë lojra të ndryshme që ata ta çojnë çmimin e madh në maksimumin e tyre. Në qoftë me kaq sa kanë ndetur jemi të gatshëm edhe ne të gjithë sa jemi këtu të bëjmë diçka, çaj çmimin të rritë. Edhe ne, po. Arbër Ajdari mban kufje dhe shumë për opinioneve ja thua ti nga regjia live. Arbër Ajdari nuk mban kufje, po mban orën. I shikon këto. Pra? Pra mban orën. Oh, okay, ora. E njëta gjë, me mesaj. Po, bandore. Por Arbri ka atë shumë komente sa s'ka nevojë për atë tonat. Okay. Vazhdojmë. Veshja e Arbanës për finale kushton 37.000 euro. 37.000 euro, eh? Okay. Faktikisht, Arbana është, mendoj jon, që është një nga, jo një nga, është prezantuesja më e mirë e gjitha kohërave që Shqipëria ka pas. Dhe E meriton që të ketë fustanin më të bukur. Por nëse është 37.000 euro... Po, në qofë se është 37.000 euro, unë dahem ta një nga Arbanat, që janë këto shpenzime. Jo, thjesht doj heci të copë, masit marrojnë spektaklit të ashes. Kap gjysën pakten, se që e ka shumë. Gjatë si Big Brother, i shërët me stejë dhe Arbanës janë shtuar. Pa tjetër. Po, a? Atjetër, por në kuadrët lojes. Po. Okej. Okay. Me që e thamë që në fillim që ti ke aftësi parashikuse, të anë një parashikim të fundit, kush e fiton Big Brother? Na thuaj sot mos presim dërtë shtunë, në? Po, pra, po, që e thamë thamë bëllim dhe t'ikim. Unë mendoj që 8-4 finalistë që kanë dalë janë fituar, dhe kanë fituar një eksperiencë të paharrueshme, kanë fituar shumë benefite tjera, ata nuk janë më ata që kanë hyrë, dhe ajo që kemi dashur të bëjmë ne si organizatorë të Big Brother ka qenë që ata njerëz, nga njerëz të cilët kanë qenë njerëz VIP-a, por jo me këto dimensione që kanë pas tani, kanë shkuar lart në qiell gjithë nga ata të katërt, kështu që janë fituar gjithë secili nga ata, pastaj një do ta fitoj çmimin për ne, ja kemi arritur dhe tani ja ka në dorë populli dhe vazhdojmë për. Okej. Okay. Ti nuk pëlqeu që ulat, ti se mendove që u vendose në pozitat e banorëve brenda shtëpisë në dhomën e rrëfimit, por kjo s'ka mbaruar këtu. Mbaruar koma. Ti sot do provosh kutinë e Pandorës, djalë i dashur. Kutia okay. E Pandorës, e tmerrshmja kutia e Pandorës. Do vi aty ta hap tani. Duhet vish tu ta hapësh pa. Okej. Okay. A bën me kështu po jo? Jo, s'ka po jo. Okej, okay, hapa. Ok. Edi, urime thot, nëse po lexon këtë zarf, do të thot që keni hapur kutinë e Pandores. Pasi të marroj këtë Big Brother, do kesh një mundësi të realizosh një dasë malleshtore në Toskana. E pranon, besoj. Dhe gjo. On them, marrë këtë zarfi dhe digim. Apo duhet të lexojmë në këtë zirë? Jo, duhet të lexosh dhe tjetërën. Ok. Kutia Pandorës është hapur. Pasi çdo e mirë vjen një e keqe. Vllai i madh thot, të vepër para përgjegjësie thot. Dhe një zgjedhje. Arbana Osmani,
Jacqueline Lekatari dhe Arber Hajdari, një banor duhet dërgosh tani në burgun e Big Brother. Njërin ta dënosh duke fjetur një javë rresht dhe tjetrin ta nxjerrësh më një herë nga shtëpia. Okej. Okay. Arbana Osmani, Arber Hajdari, Jacqueline Lekatari, duhet bësh një zgjedhje. Tash Arbana Osmanin pe mbaj, që të majë këtë zarfin, që të bëj dasme. Okej. Okay. Tani, Jacqueline Lekatarin, po qaj Arber Hajdarin burg, a qaj burg se ka nevoj, dhe Jacqueline-en për një javë rresht, Jacqueline-en për e marrë të dasma. Dhe marrë të dasma. Se këtë në bukur, po. Shë që, kja është zjedhja. Si të duken tani avantajet në lojë, Eduard? Avantajet ishe shumë i bukur. Shtu që, por, besoj që Lata kanë pas shumë avantajet mirë, dhe ne kemi qënë shumë të mirë avantajet që kemi zënë, dhe Lata kanë bërzile dur, a kështu që jemi në regullë gjithë. Pa tjetër, ndërko Eduard, mua duhet të falenderoj shumë që ishe me ne sot për të na thënë këto të pasënat e finales e madhe, e di që ke shumë punë, që tani po të lëtë lirë, të vazhdojnë të merën dhe adhuroni një super spektakl. Ne ke shumë falenderit, edhe shifin finale. Sa, falenderit. Apo zbuluam që do të kemi një dasëm në natën finale të Big Brother VIP Albania 2. Shumë kuriozitet ka patur për Kiara, Titon dhe Luiz Eli në këtë edicion të Big Brother. Ne do të ndjekim një insert me momentet më pikante të gjithë marrëdhënies të tyre dhe pastaj Kiara Tito në studio me ne tashmë si nuse. Mos duhet të themi Kiara Tito Eli apo Kiara Eli? Rosh më janë, sot posh, sot posh, me të po frim. Për sytë bërë duke që t'jofte shtë 12 vjetë. More mu, si me morë mërë, bërë që kodra kry qytet. Të ndu, nësë kjo bërë. Nës dysho kur, në qanë vjej unë për ty dhe qatë bëj unë për ty, kur. Të du shumë, të du shumë, të du shumë. Zemër të duha Kjara. Kjara, do të bësh gruaja ime. Do jesh nana më bukur në botë. Do jesh nana fëmijëve të mi, do jesh krau im djathtë dhe jemi jo titani. Big Brother dhe do të kurorzohet aty brënda dashuria e madhe e Kiara Titos dhe Luiz Elit me ne sot në studio. Kiara Tito, për ta rëfyër gjithë detajet e kësaj ceremonie të pazakont. Kiara, si fillim të tras Kiara Tito, Kiara Tito Eili, apo Kiara Eili? Pa klapa, gjithsesi. Më kujtohet para disa kosh, brënda shpis, që më thoshte Kiara Tito Eili, në klapa. Pas taj a bëjë këshu. Oke, pa klapa, më thë. Përfundimi është? Tanja të gjë, s'kam se ta pohoj, sepse dihet. Do të celebruani të shtunën? Po, do të ndodhi një celebrim në natën finale. Jam shumë emocionuar. Tanja mos më pyet shumë gjëra se nuk ti them të gjitha. Jo, nuk duam detaj përveç faktet kush po merët me përgatitet e dasmës. A, oke. Surprizë. Surpriz dhe këtë? Po, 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 Kiara, për gjitha surpriz. Mua më duhet a di, po, është tani, procesi më emocionues. Doja lëm pak magjin në asajnate, Megi, nuk më të femi të gjitha. Po, supozojmë që më mere shtime për gatitjet e dasmës.
ke folur me familjarët e Luizit, mamaja e Luizit ka ardhur në qytet, baset ka shoqëruar për një prof fustani, për dekorin e dasmës. E kam takuar, është një zonë shumë fisnike, shumë e mirë, dhe më hoqë pak mallin e Luizit, dhe nuk gënjen të kurthoshte që jemi njëti tip, identik. Po çfarë të tha në takimin e parë, diçka që të ka ngelur në mendje? Dashkë shumë... Po shumë mbulon pak më shumë, mbyllet çik xhaketën apo jo? Jo, asgjë nga këto. Okej, ishte e lumtur në mënyrë se si ti ke pasur marrëdhënien me djalin e saj. Shumë e lumtur. Okej, shumë mirë, tani dua të di kush do jenë dëshmitar në dasmën tuaj. Dëshmitare, pa tjetër do kem tezën time, që është njëri më i rëndësishëm, e kam familje, e kam motër, e kam gjithë shka, që ajo dhe e dëshmitarja ime. Dëshmitarja jote, po nga brënda shtëpisë, ke vendosur gjithë shka? Motra e Luizit në base, si funksionon me dëshmitarët në dasma? Më të marrësh dhe nga familja burrit? Unë kam zjedhur tezën time, e kam pasur gjithmonë në ndër që e vogël, që tjetë tezja ime, në atë ditë rëndësishme, pa tjetër që pjesën tjetër, do të shihnim. Kur prifti të thotë, nëse dikush duhet të flasë tani ose të heshtë për gjithmonë, kur ti të rëmbësh që do flasë? Që thotë, jo, ndalojni dasmën! Askush. Okej, po e fi pak? Jo, nuk e besoj. Në ditë ka ishte rëndësishme, gëzimi të bashkon, dasma të bashkojnë, që nuk besoj që ka inate nga askush, dhe nuk do thoshte absolutisht jo. Fustanin e nuk që se ke provuar? Tani kam provuar disa, e kam shprehur dëshirën që duaj një fustan të gjatë, por kam ndryshuar mendim. Ndoshta do të vim me diçka komplet tjetër. Më të freskët. Më vajzërore. Okej, se po martohesh dhe në Big Brother, duhet themi që jemi pak larg dasmës tradicionale. Nuk e di se si e kishe parashikuar, por jemi larg një dasmë tradicionale. Ja, dhe ky që paske veshur sot, shumë i bukur që nga. Mund të da japë. Okej. Është jote. U martua, qifti më i famshëm i këtij viti. Merre fustanin. Kiara, Luizi ka një adres Instagrami e Luizit është hapur javën e fundit që e administron ti. Tani dua të di, meqense Luizi ka qenë një nga meshkujt më të kërkuar të këtij sezoni, ti besoj e di këtë gjë, nuk e di, a ndjen tensionin? Ndihesh ndopak e kërcënuar që thua aman më si i vin gjithë gocat nga mbrapa? Janë shumë mesazhe, shkruajnë shumë dhe i falenderoj sepse kam vërtet shumë mbështetës nga gjithë bota. Ka dhe nga ato vajza pastaj që shkruajnë që do atë Kiarën, atë shtrigën, më merë mua, po tani ka dhe nga këto, se është normal. Okej, po ti ke nën kontrol dhe njerëzit që mund të ndiqen nga jo faqja, ke për shumë këshu goca showbizi që janë të mira, që thua jo, këtës tua ta këtë Instagram. Jo. Unë avash-avash do t'i bëj follow të gjithë, sepse jam marrë dhe me pjesë të tjera dhe nuk kam arritur që ti bëj të gjitha një herë, po pa tjetër do t'i bëj të gjithë do t'i ndjek. Okej, tani ti ke thënë me bindjet plot që Big Brother, kalujem pak prap të kloja, ti ke thënë me bindjet plot që Big Brother t'a fitë Luize. O, Megi po kam datë, nga doja, moj Megi. Prit, e fundet, nuk merëmi me loje, po fisim për dasma, po ti s'do t'na thuash dhe ta e dasma, të unë jam i detyruar të t'pyes për lojen. Ke thënë që do fitoj Luize është e pa diskutushme, tani po marim një rast nëse, me refi, si do reagoje ti? Unë e kam thënë që sigurisht me gjithë mundin, me gjithë ato qëfar ka dhëmë brënda shtëpisë, Luizi e meriton pa diskutim, dhe nuk është e ka menduar që mund të afitoj dikush tjetër, por dhe nëse e fiton Efi, nëse e fiton Dea, Kristi, pa tjetër që do duar trokase dhe do t'i them shumë urime, sepse të gjithë janë munduar brënda shtëpisë, kanë dhënë nga vetja, kanë shumë ditë aty brënda, dihet presioni brënda shtëpisë dhe pa tjetër kush do t'ishte do t'a duar trokisja. Ndërko, kunati Luizit, Sokoli, le themi ka reaguar pak negativisht për hapjen e një Instagrami, që tani e menaxhon ti dhe gjithë kjo gjullurdia e madhe që lidhet me Instagramin e Luizit. Ke pasur mundësi të flasësh me të? Atëherë, Instagramin që po e menaxhoj unë, sigurisht edhe 4 ditë dhe do t'i dorëzohet Luizit në momentin që do dali nga shtëpia. Për këtë pjesë nuk di, jo, nuk kam folur. Nuk di që a bëhet, sepse shumë lajme edhe i qarkullojnë edhe janë të reme, shumë profile, adresa janë hapur dhe nuk zjetë të mos komentoj, sepse nuk di realisht qëfar bëhet. Cila është gjëja e parë për ta kaluar tani, për ta të shtensionuar dhe situatën, sepse Big Brother i erdhi fundi, nuk kam asë një arsye për të pasur asë inate, asë mëri, gjdo gjë ka marë fund. Cila është gjëja e parë që do bësh me Luizin sa po dalin nga shtëpia?
Po që shkjo pyetje? Lasim kur të mbaroj festa, apo pse hy në detaje ti pse? Unë po them, do ikni me pushime, do shkosh në Shkodër, unë po flas një plan më afat gjatë. Unë di që na presin shumë gjëra të bukura, okay. Si mua, si atë. Sigurisht që do mendojmë të kalojmë sa më shumë kohë njëri me njëri tjetrin dhe të kalojmë pak kohë larg mediave dhe larg Shqipërisë. Ndoshta mund të shkojmë në një udhtim. Do ta diskutojmë sa po të dalë ai, po na duhet besoj një javë që pastaj të rikthehemi fuqishëm me punë dhe me diçka tjetër. Po me biletat e Maldiveve ç'do bëhet? Tani ti ke qenë në Maldive, më duket. Maldive jo. S'ke qenë, okay. Nuk e di, shkohet në maj atje? Është po kam përshtypjen. Është sezon? Po ç'pun keni ju me sezonin, ju me njëri tjetrin do rrini. Shiko, do ta shohim. Okej, do prisni periudhën më të mirë. Patjetër, periudhën më të mirë do ta shfrytëzojmë për atë gjë. Mirë, Kiara, falenderoj shumë që ishe me ne një bisedë intime mes vajzash për të folur pak më shumë për detajet e dasmës dhe marrëdhënien tënde me Luizin. Ti do jesh me ne në studio edhe kur të flasim për Luizin, lojën e tij, finalen. Ndërkohë do të na bashkohen pas pak të gjithë banorët e eliminuar të këtij edicioni të dytë të Big Brother VIP. Pas publicitetit bëhet nami në studio. Do jetë më drejt për të dyja ne që të jemi pse jo të ndara. E di, më tregoj nivele shumë të ndryshme. Më tregoj nivele. Hajde, më çfarë? Për çfarë? Për një çfarë? Për karakter është pa. Për çfarë? Ha më tregoj nivelin. Më tregoj nivelin. I kandej po them. Ishim jashtë, më the, unë e kam parë dhe e kam kuptuar. Mua këtu mos më gënje sy bën sy. Kur droni jashtë ku e keni, je një zgënjim total për mua. E ke një orë që po dërdëllit kot. Më lërë të flasë, më dëgjot atë e kohë. Do flasë të dua unë. Dy njerëzit, më të afërt, mua më këthe kurizin. Po nuk të kam i natë si person më ideja, ti është dua të të nëzirë nga shpia, nga që që nëzore ti po. Për të mollë një gjithë slogarisis, dhe një asme të po. Po kush të logari ty, o Po ti mërë se përsej, të u furë që 7-13. Fifi! Pikante të gjithë eksperiencës së Efit në Big Brother. Efi ka qenë një nga banorët më të komentuara, është luftarake, e drejtë për drejt, për disa edhe pak arrogante, por këto ta diskutojmë më vonë. Doli një herë nga shtëpia, kishte një dalje të bujshme, bëri ca pushime në Tajland, u rikthye sërish për këtë dhe shumë të tjera. Me ne në studio, përveç një grupi të ish eliminuarve që kanë dalë nga shtëpia e Big Brother VIP 2, Ardi Çuni, opinionisti im, faleminderit që u riktheve, më mungove, një shpatullë ngrohtë për mua që të mbështetem. Është natë emocionale sonte, është takimi i fundit kemi. Kemi shumë punë. Olsa Muhameti, autore e Përputhen. Mirëmbrëma. Nuk e kisha menduar që do isha ndonjëherë në studion e Big Brother, po ja që jam. Okej, dhe me autore e Përputhen besoj e lasht kuptohet që është dhe ti me Efe në studio. Edhe pse kam ardhur. Dhe Ilda Beleri, moderatore. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, faleminderit që u bashkuat me ne në gjithë maraton të Fan Club. Ndërkohë duhet kaloj me njëherë në diskutimet të tjera. Efi, si që thash edhe në prezentim, është diskutuar shumë për daljen e saj nga shtëpia dhe pastaj pushimet që bëri, rikthimin në shtëpi, shumë njerëz e konsiderojnë këtë të pa drejtë.
Ju si e shihni rikthimin e Efit dhe finalizimin e lojës saj, pra Efi është në finale. Olca. Tani sun. Në fakt kam parë në rjet, kam lexuar që këtë kanë parë si një plus, pra Efi që rikthehet në Big Brother në shtëpi pasi ka marrë shumë informacione jashtë dhe pasi ka udhëtuar. Në fakt unë nuk e shoh si të tillë. Unë nuk e shoh si një plus, por e shoh më shumë si një kosto që Efi ka mbartur. Duhet të kuptojmë një gjë, nëse ti del nga shtëpia e Big Brother dhe po themi ke gjithë audiencën për vete, në momentin që vendos të rikthehesh, nuk e di asnjëherë se çfarë do të ndodhi dhe se si ky rrugtimi i yti do të shkoj. Kështu që Efi e kishte një kosto, me guximin e saj pranoi ta bënte. E dyta është kjo, nëse ti merr informacion nga shtëpia, ti del, mbushesh me gjithë informacionin, ti ishe se si duken konkurentët nga jashtë, kur futesh brenda është akoma më e vështirë menaxhosh veten, mendoj, sepse sa më shumë informacion kemi, më e vështirë bëhet. Dhe unë mendoj që të dyja këto e kanë penalizuar rikthimin e Efi dhe ne e kemi parë dy javët e para, mos gaboj që ajo ka qenë tërësisht e përhumbur dhe si pasojë e debateve me Kiarën edhe me Luizin, por mendoj që karakteri i saj fort ja doli, ta superonte këtë kosto të madhe që mori edhe të shkonte në finale, të jetë në finale sot. Okej, Olca mendon që është kosto Efit, të cilën e pagoi rrugës. Ilda, ti mendon që Efi pati mundësinë ta shikoj lojën shumë ftohtë gjatë kohës që qëndroi jashtë, edhe u rikthye edhe më e sigurt për hapat që duhet merrte? Tani kam përshtypjen që në radh parë një për të katër për gjithë rikthimet, mua më janë dukur një dështim në sensin për personazhet, duke parë që dolën në një mënyrë tjetër dhe pastaj në momentin që u futën u sulmuan edhe më shumë, edhe për këtë faktin që po përmend ti, sepse në momentin që ti merr informacion është shumë e vështirë të ndash atë pjesën se si do e përdorësh atë informacion, ëh. Në rastin edhe të vajzave, domethënë Kiara doli me një imazh shumë të mirë në sensin një vajzë ashtu siç ishte paraqitur tek publiku, dhe në momentin që u fut sërish dhe u bë pjesë e Big Brotherit, aty filluan edhe sulmet më të mëdha, pikërisht për faktin se ajo e dinte se çfarë mendonte publiku. Edhe për Efin mendoj që është e njëjta gjë, duket si një gjë e sforcuar kështu, edhe pata mundësinë që ta shifja edhe këto momentet e fundit paktën, kur ajo bëhet sërish mikes me Luizin, sërish tenton të afrohet, dhe gjitha këto janë për faktin që... Ajo nuk bëhet mikes me Luizin. Jo, bëhet ajo, se në mërë ajo përqafojnë momentin që piju, ajo filloj të përqafojnë, unë s'ka marë gjë me ty. U shprej shumë e sinqert për qëfar në djenë të brënda, për cilën ka gjithë të javë që u lëret. Që në djenë brënda në javë në parë, në momentin që usullën gjithë, nuk kërse Efi ishte shoqja më mirë dhe shoqja më ngushtë e Luizit, për të vërtetë. Jo, ajo nuk është shoqja më mirë, që momentin që Efi po dilte nga shtëpia, ishte deri diku një tallje që ju bënte, ti do fitosh dhe qeshte me të madhe, kështu që nuk është se ishte shoqja më ngushtë e Luizit. Jo, ajo nuk e ka nuk e ka thënë askush këtë, as vetë Efi që është shoqja e ngushtë. Po atëherë çfarë? Efi kishte krijuar një misi me Luizin, të cilën pretendonte që do ta kishte. Ja, është një misi sforcuar. Jo, nuk është interes. Okej, a mund të themi meqense po flasim për shoqërinë? Kjo pjesa që thua ti në sensin që tani kanë marrë vesh gjithë çfarë ndodh për jashtë, edhe prandaj edhe për publikun bëhet e vështirë, se unë duhet të them, tani publiku shqiptar nuk është se ka asgjë kundër historive të dashurisë, se kemi bërë kështu, sikur publiku sulmon çdo një. Publiku shqiptar mendoj unë është kundër falsiteteve. Dhe këto janë falsitetet që bëhen në momentin që Kiara futet sërish brenda. Një dashuri, do më thënë nga momenti më lërat, pas e u egzagjerua. Edhe Kiara s'ka ditë çfarë bënte, deri diku. Po tani nga më lërat, unë vdes për ty, publiku thot se është ky falsitet, e kupton? Kështu që vetë përputhen, njerëzit të sulmojnë falsitetin që bëhet. Se më falë që ta përfundoj edhe pastaj se skenografia është tyll, domethënë moderatori tyll, regjia është tyll. Çdo gjë bëhet si në Itali, por kur vjen puna kemi shqiptar brenda këtyre emisioneve, edhe shqiptarët duhet ta bëjnë këtë gjë, edhe duhet ta çojnë një hap përpara, domethënë s'keni asgjë ndarë. Pyetja ishte si e shef Efin, domethënë Kiara ka dalë nga doja. Jo, ishte në total se ishte në total. Kiara ishte në total. Unë vlerësoj mendimin e Secilit. Po për rikthimin e personazheve. Secili për ju ka një mendim, e vlerësoj. Po jam se ky është fakt, është mendim, në sensin që mendimi është. Por ajo është një lojë shumë e fortë nervash, dhe sigurisht në fund bjetojnë më të fortit. Dikush përpiqet të rihyjë sërish edhe ndoshta ta shijoj, ka vendosur ta shijoj, po i del diçka tjetër dhe opa pengohet edhe ndoshta nxehet edhe ka një lojë, unë nuk e di se sa është loja Por
Efi është njëri që po të pati Gjan jep shpirtin për ty. Njësoj siç është me ndaj Kjarës, prandaj është prekur dëshmërzitur shumë dhe mezi pres që të dalin dhe të sqarojnë jashtë dyja dhe ta mbyllin këtë gjë. Ashtu e njëjta gjë edhe me Luizin. Mesa po thonë se pak për pjesën e lojës, për pjesën e lojës Efi dhe nëse do i kishte ato gjërat e veta nga jashtë në momentin ditën e primit që doli Olta, me atë i kishte kulmet më të mëdha. Hyri, i ktheu, gjeti një mikpritje jo dhe ajsh të ëmbël, dhe prap, undi e kesh dhe mori forcat e veta dhe doli aty. Në momentin që ti ulesh, ofendohesh, të tullin imazhin tënd, normalisht ti do vetë mbrohesh. Dhe ajo pjesa që ti pe në përqafime, është një ngarkesë. Aty mund ta kuptojmë që Efi ka kaluar dy javë shumë të vështira, piu, dhe ishte vetëm një mënyrë që ajo të shprehej. Dhe mua më duk aq e sinqert, dhe më dukën fjalë që i dolën nga shpirti. Tani ti mund të kërkosh debate sa të duash, jo, në javën e fundit. Jo, jo, nuk kërkoj debate, se unë sem në kërkim të debateve, unë thjesht e di shumë mirë të pjesën. Jo, po kështu pas kjarë, me shpatë madhe, ti gjesh këto. Nuk është shpatë madhe, se keni marrë një pozicion aty dhe rini gjykoni njerëzit, edhe rrat jo, par gjykoni dhe vetën, kjo është më bukra. I bëni gjëra dhe pas e gjykoni dhe vetën, edhe mesajë që jepni së shumë ngarkesën dhe se si funksionon loja, ti ajo që po ulesh në karrige apo e shikon nga telefoni, po, dhe më gjukon, ka shtuar gjukon dinja të kësaj gocë, gjukon sinqeritetin e asaj aty brenda. Për këtë arsye tani që... e di çfarë më pëlqen mua që doni patjetër të mbyllni mirë muhabetet në sensin edhe në jetën reale, jo se reali ti patjetër mirë dhe në jetën reale. Dhe në jetën reale në zije, si unë jam zonë me Efin aty dhe duhemi. Mikela, Mikela, ndjenjat e mira janë përpos inatë. Mikela, bata ime në dorë vjen edhe nga një unë kam mbaruar në shkollën për gazetari, kam bërë që pikërisht me emër Jali. Në shkollën për gazetari kam mbaruar. Okej, okay, Mikela, ju kemi mbaruar të sqarojmë diçka para se do të do ketë debate mbrëmja e sot, me të cilën sqarojmë personat që kemi ftuar në panel kanë lidhje me gazetarinë, me personazhet që janë të në finalen në Big Brother, kështu që edhe duhet i pranojmë. Jo, kanë marrë për sipër të futen në një reality dhe pastaj kanë është presioni psikologjik aty brenda, se si ti ndihesh kur ke debate, kur ti ndihesh vetëm, ndihesh Më fal. Pa kra, pa mbrojtje aty brenda, se sa të ndikon ty ajo pjesa që do të dalë, siç e ka kërkuar dhe Efi që do dalë. Ne jemi në një kontratë dhe jemi futur për ta çdo gjë me publiku. Mua s'më pyet njëri për partnerin tim, se unë nuk jam futur në Big Brother. Aman, në momentin që futesh dhe bësh çdo gjë publike për njerëzit, atë çoj deri në fund vallën e partnerin e Efi. S'ka sens kjo. Sa do të bëni bëni sigur. Ore, po ajo është për mesazh reality, e kupton? Kjo është Efi do të thotë. Çfarë mesazhi po jepni? Po ti çfarë falsitet po jepni? Vetë falsitet. Për çfarë skot? Ore ndini të rani, po, kam njëra ka fituar. Ai u piu dhe ishte shumë sinqert. Ishte shumë nuk ka mirë. Po shikoj ti falsitet. Dakor, Elan. Nuk kam ardhur bë debate dhe nuk dua ti mbivendosem askujt, as të ngres zërin për të marr. Jo, për të marr kohën. Do bëste përfuse ndjenë. Dua të them s'ka nevojë për batuta të tilla. Dua të them këtë gjë që është e vërtet. Dua të them këtë gjë që kurse si, Efi nuk ka shfrytzuar misin me Luisin për të arritur këtu që është. Sepse në këtë rast do thonim që edhe Kiara ka shfrytzuar dëshurinë e Luisit, por nuk shkoi dot në finale. Mm-hmm. Kështu që nuk mund të heqim atributin Efi, që është një gocë fort, është një gocë zgjuar, është një gocë që ka ditur se cilat të komportohet në atë shtëpi. Nuk mund të themi dot që Efi ka shfrytzuar Luisin, sepse mbaj mend atë ditë isha duke u kthyer nga jashtë edhe më kishtë në ardhë mesajë, po ndodh nami në Big Brother, sepse Luisi bria të mashtrimin e famshëm, dhe Efi po e mbështet. Të përdo në kjo ishte pse e lidhën me mua të gjithat në gjarje. Efi, në atë momente, nuk i dinte të qëfar populariteti kishtë do të merte Luisi më vonë. Ama pranoj
ta mbështes në një moment të vështirë që ai ishte. Se çfarë ndodhi më vonë, Efi nuk ka qenë në dieni. Nuk ka qenë në dieni, kështu që në gjinezë arrim të kuptojmë që Efi është thjesht një gocë e cila ndoqi empatinë e saj, thjesht ishte empatike më saktë ka Shiluizit, mendoi që duhet ta mbështeste një person që në këtë moment ishte i vetëm dhe aty nisi misia e tyre. Se çfarë ndodhi më pas, pastaj? Hajde ta. Olta, në rastin e Efit, po ashtu edhe të banorëve të tjerë që janë bashkuar shtëpisë që vinë nga një program si Përputhen, ka patur shumë diskutime, një prej tyre ka qenë edhe një debat relativisht i fortë mes Luizit dhe Efit, ku Luizi i thoshte, unë nuk e konceptoj që motra ime të dalin në një program dhe t'i vëri gishtin 30 burrave. Bora Zemani ka reaguar për këtë gjë si drejtuesja historike e atij programi, ndërkohë nga ty s'kem parë një reagim akoma. Si ndihesh për këtë dhe në fakt për gjithë përfaqësimin që mund t'i kenë bërë vajzat që kanë qenë pjesë e Përputhen, këtij programi po edhe vetes në Big Brother? Unë nuk reagova në fakt sepse nuk doja të reagoja në Instagram. Isha dakord me çdo fjalë që kishte shkruar Bora në reagimin e saj dhe mendoj që ndoshta është momenti të them këtu diçka. Unë në fakt edhe nuk desha të nxitohesha për të reaguar se jam natyrë reflakt, edhe nuk doja të isha më e qetë kur flisja për këtë çështje. Unë dua të them një gjë që vajzat e Përputhen janë vajza luftarake, ju e keni parë në të gjitha programet reality që ato marrin pjesë, dhe nga ana tjetër janë vajza shumë të guximshme, të cilat në mënyrën me mënyrën e tyre, me thyrjen e tabuve kanë mundur të emancipojnë edhe këtë shoqërinë tonë kaq shumë maskiliste. Dua të them që nëse një vajzë del dhe del me 3-4-5 djem dhe do të zgjidhë njërin prej tyre, ku është këtu problemi dhe ku është këtu turpi? Unë mendoj që Përputhen, faleminderit. Unë mendoj që Përputhen ka normalizuar pikërisht këtë faktor në një shoqëri kaq shumë patriarkale. Përputhen ka depërtuar në çdo familje, në çfarëdo lloj fshati apo qytete apo mali, dhe duke depërtuar dhe duke normalizuar këtë faktor që duket kaq i tmeshëm shoqërinë shqiptare, ne kemi ndihmuar për këtë shoqëri që të emancipohen dhe pikërisht këto vajza me këtë guxim kaq të madh. Pastaj si mundesh ti pra këtu jam, nëse deri në këtë pikë me Luizin kam pas prot edhe kundrat e mia, në këtë pikë ndajem tërësisht me Luizin, sepse sikur un tani të përgjysoj Luizin me të gjithë konkurrentët e Big Brother. Luizi përgjysoi Efin me gjithë konkurrentët e Përputhen, ndërkohë që Efi ka pasur një rrugëtim aq dinjitoz në Përputhen, është një nga vajzat që unë kam mbështetur gjithmonë, sepse më duken jo ndryshe, po them që është një nga ato vajzat që dhe kam dashur në Përputhen. Nuk ka mashtruar kurr, nuk ka gënjur kurr, nuk ka përdorur kurr ndjenjat e djemve, që të them drejtën, gjysma e panelit të djemve e deshën Efin, si një vajzë e bukur, edhe inteligjente e tjerë e tjerë, nuk i ka shfrytzuar kurr ndjenjat e djemve për të bërë show. Nga ana tjetër, është një vajzë e sinqertë dhe e drejtë për drejtë. Dhe nuk ka ndryshuar në rrugtimin e saj nga fillimi në fund, siç mund ndodhi herë pas here me konkurrentët e Përputhen. Dua të them edhe një gjë të fundit në lidhje me një analizë shumë të shkurtër, pse unë mendoj që Luizit ju desh të fliste dhe të ta hithe Efi në gojën e ujkut, duke ditur që Përputhen gjithmonë është një program që është pjesë e debateve. Mendoj që në atë moment të lojës Luizi nuk kishte më argumenta, dhe duke mos pasur më argumenta, gjeti të udhës që të përfshinte Përputhen, pikërisht për faktin që nëse ti do që personin që ke përballë ta agravosh, ta bësh të kthehet fort, duhet patjetër ti paraqykosh të shkuarën. Dhe ai ja paraqykoi të shkuarën siç ishte Përputhen dhe duke gjuajtur ulët. Dhe të them drejtën, kjo nuk më ka pëlqyer edhe për faktin që Luizi është një natyrë pak, unë mendoj që ka hyrë në Big Brother all in, edhe thën kjo, mendoj që ndonjëherë nuk ka skrupuj në lojë, dhe ky është rasti tipik kur unë mendoj që duhet kishte vendosur limite, sepse me atë vajzën deri diku ke pasur një misi dhe nuk është e nevojshme ta gjuash kaq ulët dhe ta hedhësh në gojën e ujkut për ta bërë që të reagojë dhe të mbash shohun, të mbash veten, sepse nuk e di pse Kiara me ty e paskën sot, Efi i është dashur si antagoniste. Që mbas largimit të Oltës, mendoj unë. Sepse Efi ka këllqe që të bëj antagonisten e Luizit. Pa, është një ndeshje 10-0. Ajo është një ndeshje 10-0, jo, që esojnë gjithë dhe djetë kush është fituar e si tani. Jo, e di pëse nuk është, jo, nuk është. Tani po flasim kodë, do më thëmë sensë me gjithë respektin për të. Në sensë e folje për Efin me gjithë superlativa, po këtë gjeti Efin në fund fare të Përputhen asë një, se tregoj që ka ardhur vetëm për dalë televizor në ka që ka i nuk u Përputh do të maskën, se shë vërtet kjo. Po kjo është pra falsiteti që po të mund, sepse asë një asë ka gjithë të dashurin e vërtet. Aty ka pasu shumë historie, të dashurin e vërtet. Dhe tjesë e prej dispozuar që gjithë të kërë.
ose thjesht i dritare për dalë në ekran. Vetëm kam diçka, dua vetëm diçka t'i them vetëm lojës 10-0. E di pse nuk është loja Luiz edhe Efi 10-0? Sepse Efi arriti që me hyen e sa javën e parti humbte popularitet Luizit. Pra unë shija të komentet. Pra filloj të ndryshon të qasja pozitive ndaj Luizit dhe për pos kësaj Efi filloj të rëmben të Luizit vota. Kjo nuk do të thotë që kemi ndër me një lojë 10-0. Jo, jo. Okej. U afruar shumë. Shafruar shumë më saktë. Unë arrim që vlen edhe për rrisi autore për puthën, por edhe për Tea, ish banore Big Brother. Unë respektoj për puthën patjetër, por ju thatë që Efi është një nga ato konkurrente që nuk ka ndryshuar. E drejt, okay. Tani Tea, sa mendonte që ka ndryshuar, sepse në pramjen e fundit ku Kiara pati përplasje me opinionistët, domethënë Tea doli me shpatë në dorë duke mbrojtur për puthën. Ndërsa para 2 vitesh, kur plasë skandali Teas, ishte pikër, një sekond, të lutem, ishte pikërisht Tea ajo me flokët bionde që dilte në YouTube që thoshte ti më jol, sa me ke bërë këtë, më ke detyruar atë. Se unë nuk e kuptoj këtë hipokrizinë e Teas, se flasim për hipokrizinë e shpirtit. Jo, nuk mendoj që është hipokrizia. Hipokrizë zemër, më fal, ajo para 2 vitesh ka dalë dhe çfarë nuk ka thënë për ty. Një milion akuza. E vërtetë se unë kam falur për atë që ka bërë vetëm Tea. Që doli atë natën me shpatë mbadhe dhe po do dali do të bëj programin se nga ai program ka ardhur dhe ka ndryshuar jetën deri diku. Okej, Olga për çfarë në Big Brother? Tea në qenë se deklarata është për Tea. Unë në rast parë nuk dola për të mbrojtur vetëm përputhen si program, po për të kundërshtuar atë mentalitet hipokrit dhe atë deklaratë hipokrite që Luizi kishte thënë. Paralelizova situatën e Efit me situatën e Kiarës dhe Luizit, që për mua është e njëjta, është një histori dashurie ose një kërkim historie dashurie si në rastin e Efit në televizion në një reality show. Po Efi nuk është dashuruar zemra aty në përputhje. Po ç'lidhje ka? Ai arriti të dashurohej, Efi nuk arriti. Pyetja ime është ti. Thelbi është i njëjtë. Ti u tregove. Dhe unë nuk dola fare me shpatë madhe, bëra vetëm një pyetje. Të lutem, ti u tregove. U tregove një super hipokrite atë prime duke mbrojtur përputhën ndërkohë që para 2 vitesh çfarë nuk e thën për përputhën dhe Olga Muhamedi 1 milion akuza ska lidhje. Ka personazhin e parë. Ka personazhin. E dyta, unë kam pasur personale me. E ke kishe personale me Olga. Se Olga detyroi të bëjë skenarin. Po tani do të për përputhën. Si? Po jo pas se më duke i kokit atë. Sa punë emisionin ju mashtroni, e kupton? Se u sa fare do bëhet në një program tjetër për ballja e Adria që thjesht ajo sot fjalë madhe. Po ai falsitet. Okej, ja mashtrimin e paqja ime, ma komento pa lojën e Efit në Big Brother. Faleminderit që më dha fjalën një herë se po e gjej shumë vështirë. Është shumë e vështirë sot, merre me dhun. Me dhun, okej, sa e marrun nga tani tutje. Atëherë, unë dua ta nis e para me faktin që më dhëm shumë se sa janë në gjendje të bëjnë ca njerëz në këtë format për thjesht për pak famë dhe për të marrë pak vëmendje apo pak followers. Sigurisht që Efi është ndër lojtarët më të forta dhe është e padiskutueshme, e para për oponencën që i ka bërë Luizit në një moment që ajo e dinte shumë mirë që ishte shumë i fortë, por ama nga ana tjetër e pam hyrjen e Efit herën e dytë si një person që filloi sërish të bënte fresk Luizit dhe ne këtë kemi diskutuar gjëra gjatë. Kështu që jo vetëm Efi, po ashtu Ronaldo, po ashtu Bledi dhe Gjatina. Ke ndonjë koment të ndin personal vlla? Se sinqerisht ti harron nga cili format vjen, që më fal, të gjithë që futën në Big Brother duan vëmendje zemra ime. Se po jo pra se the, çfarë arrin të bëjnë njerëzit për pak followers sa. Po pse të dëgjoj ti? Po më djeg mua, më thua se djeg se un jam banor i këtij programi, ish banor i këtij programi. Po nuk foli as Valbona, as Mikela, as Jara. Nuk e thën një opinion tënd më zotëri. Dëgjon çfarë thotë Arbi. Jo, opinionet janë në dark. I riposton ti të drejtën o Ronaldo, po jep një koment të drejtën o Ronaldo, opinionet e mia i jap edhe gjatë spektaklit, në çonse i ke pa. Si, si? Opinionet e mia i jap edhe gjatë spektaklit dhe me një ndryshim shumë të vogël. Ronaldo ta dëgjojmë mirë, ta respektojmë. Me një ndryshim shumë të vogël. Ardhi si opinionist, ndodh ndonjëherë që opinionistët mund të kenë edhe opinione të ngjashme. Opinion, jo, po jo, kopi pesto me gjë. Ka një gjë, Ronaldo ka një problem. Un jam i ulur këtu si opinionist, je banor. Po pra mua kemi një ndryshim dhe un ulem çfarë? Ulem këtu edhe them mund çfarë dua unë, do të bëj njerëzit për pak followersa. Pa diskutim, po ti na Big Brother vjen për vetëm, pa diskutim, nuk u futet për followersa në Big Brother, se nuk të njifte një spektator. Jo, është shumë gabim. Edhe mua më njifnë shumë pak dhe u futa për të bërë një. Po pranoni për të hajse për fat, ka një problem me të gjithë aty. Po pranoni nga ato personazhe, ti je nga ato personazhe që ke shumë dëshirë të bësh debate me ca njerëz thjesht për dalë portale. Ndërkohë, shumë dalë në portale edhe për artin që bëj. Kështu që për këtë nuk merr aktu, më duket hipokrizi. Kalohet personale tani, është hera e dytë në studio që kalohet personale. Po pra, patjetër, pse nuk hyret i bëre fresh Luizit ti? Për çfarë hyre? Unë
nuk mirë ti bëre fresk Luizin. Po, për ti bëre fresk Luizin. Po, edhe për momentin që të mirë priti çfarë bëre? Siç ke bërë ti flokët Bjond në opinionin. Kujt? Flokët Bjond më kanë bën Big Brother 1 dhe do ngelet histori shpirti vogël. Po, kush që parë zot në histori po. Vazhdon. Okej, sa çaron ju vazhdo Big Brother i bën njerëzit lëmsh. Shikojmë se çfarë ndodh një herë në fan zone me Enisheun me gjithë tifozërit e finalistëve. Voi përballo. Do zjarr të bot. Kush është fituesi Big Brother VIP? Okej. Okay. Ja do ta shkoçisim pak të historinë. Pas kanë ardhur nga Tajlanda. Dansa të efit. Me daule. Duat vendosem tani tek familjar dhe miq shoqëria e efit. Tam dajm tani. Kush do ta fitoj Big Brother? Po, ne normal që jemi ne normal që jemi me Efin. Po pse duhet ta fitoj Efin? Duhet ta fitoj Efin sepse ka treguar që ka karakter të fortë, i ka përballuar debatet me Samiri dhe ka dhënë shumë në këtë Big Brother dhe mendoj që duhet ta fitoj. Efi fituese? Efi fituese? Pse nuk duhet ta fitoj Efi? Fan si Luizit, vetëm një përgjigje të shkurtër. Luizi ka thënë çore. A ta fitoj? Nuk e di. Më jep përgjigje për këtë që të pyta mo zotrin. Dëshirojmë ta fitoj Efi, megjithatë okay. Luizi ka treguar se është lojtar i fortë, edhe po mori vendin e dytë, prapë jemi të kënaqur. Me Luizin e kam edhe unë, edhe vazhdimin. Sikur kam treguar pak që nuk i kanë mirë pipzat. Mendojnë që mbasi të dalin, mbasi të përfundoj kjo aventurë, do të jenë miq jashtë? Për mendimin tim, besoj se do ketë shoqëri jashtë midis Efit dhe Luizit. Për sa i përket debateve, ka qenë pjesë e lojës, sepse pa debate loja nuk do ketë kuptim, derisa ata kanë arritur dhe në këtë pikë, si Efit dhe Luizit kanë qenë shumë të fortë. Dhe mendoj që ta fitoj Efi. Okay. Shumë suksese. Përpara se të kaloj linjën Megi Kam dhe Joy, hajde futem Joy. Një mik i afërt tashmë i deklaruar i Efit, më trego çmendurinë më të madhe që ka bërë një fans për të. A kam bërë shumë çmenduri duke çfarë more, çfarë kam bërë? Ai kam bler macet e egra, po më së fundmi dhurata. Po dhurata do shifet edhe një fans që ka bërë tatuazh portretin e saj. Wow. Ka bërë tatuazh portretin e Efit. Si s'ma bërë njeri mua fyrë në tatuaj. Joj, ti ke qenë një nga miqtë afërt që ke patur atë udhëtimin në Tajland, se dua ta konsumoj pak edhe këtë bisedën që gjatë që prej fillimit. Strategjit që bëm atje. Ajo strategjit, më trego pak se shumë po flitet për këtë të dashurin, është imaginar apo është real? Si duket, ma bëj një përshkrim. Ekziston? S'kam fjalë. Hajde, nuk kemi, është mister, mbetet mister akoma, Megi. Doja diskutime të gjata e një të zakonisht bëjë në minutat e fundit e emisionit, kur ti kemi lodhur pak e mos të ke nerva më për të na bërë suspans. Nuk lodhëm jo! Nuk lodhëm jo, thot! Dhe të më bëjë lartë, shpirtin e tifosa, ti edhe në rikthehemi në studio, me ju të pandrejshme. Tani, dua ta di nga gjithë banorët që kanë qënë në shtëpi, a e parashikoni Efin si fituese, po apo jo? Edhe në varsi të marrëdhënies si keni patur me Efin, brenda në lojë, debatet, gjithçka, Valbona. A unë? Po. Unë parashikoj Luizin fitues, por të katër finalistët për mua janë fitues, po fitues është Luizi. Okej. Okay. Nita, para se të largohesh nga shtëpia, ke patur edhe debate me Efin, dua ta di tani si e shikon lojën e Efit, dole jashtë, mësove çdo gjë që kishe për të mësuar, besoj, mund të kesh akoma, se ka patur shumë, po jemi në rrugën e duhur. I mësojmë krejt ka pak, po sa ma shumë që rrinë atë shpi edhe del, atë që ma i qetje kur del. Nëse pe kuptën në roni, se qa për i them. Ideja është kështu, nuk e mohoj asë një herë, që shprej filimit, herën e parë kërë e kom pa Efin në shpi, i kom thonë që je e fort, edhe faktikisht më ka bezdis pak kur e kom pa që gjithmonë po e përkroj Luizin edhe kom shku i kom thonë direkt në sy që ti je fort edhe nëse që ndrën në disa momente vetë. Mm-hmm. Në pjesën e dytë në rikthimin e Efit edhe të Kjarës,
i ka disa copëza, disa avantazhe aty, po më shumë kisha thonë që është, ka qenë avantazh për të dyja. Okay. Pse? Për shkak se të dyja kanë pas qëllimet e sakta pse jënë rikthy. Kjara, për shembull, ka qenë një lojtare shumë e vërtetë, që është prej fillimit deri në daljen e saj të parë, edhe është rikthy me përforcu dashninë e saj që e ka pas brenda, edhe ja ka dalë. Pavarësisht disa debateve, diskutimeve të vogla që i kemi pas me Kjarën, nuk mendoj që kanë qenë shumë serioze, jo, kanë qenë ca ngacmime të vogla që e dhone ty, pavarësisht. Ore, unë s'po e kuptoj tani këtë vogla, jo, të bëhemi fair, të bëhemi fair, Megi, nuk është që kemi pas debate shumë të forta, fillimi ose rikthimi i Kjarës ka qenë pak i pakjart, po na të dyja e kuptojmë shumë mirë presionin atje brenda që është. Okay. Për atë dhe disa gjana i kaloj ma me lehtësi edhe përfundojmë me një muhabet të tillë që ja pranojmë në këtë anë, unë ja pranoj Kjarës që ka qenë njëndër banoret ma të vërteta aty brenda. Mm-hmm. Në anën tjetër, Efi, herën e dytë, pse them që ka hy me ba loj, nuk po e përjashtoj faktin që është prek që Micia me Luizin ka ndryshu. Mm-hmm. Ka qenë e lëndume, se ndjenjat e saja i kom pa dhe onë. Po, si ka mundësi mës me ba loj, kur ajo e ka pa se si e bën lojnë Luizit që shpe filimit. Edhe kjo mas të ja jep një plus në avantajin e saj që ka qenë jashtë, ka bo ca pushime, ka analizu pak situatën, edhe është këthy në shpe, edhe kjo e faktorizën pak... Tani riskujon që ti këm pushime, e faktorizën pak, po, është një bonus, edhe normalisht që tu e dit lojën e Luizit, i ka pranu pak edhe disa mos marveshje në mes veti, edhe është ku është, është finaliste. Ok, Gerti. Nuk ka për kompromise, Efi. Besoj, fitus i këti vitit, edhe besoj gjdo Big Brother me lojën që ka bëha është Luizit, se tash s'kam dash me majtë anën, për të shena prej drejt fundit duhet me tregut vërtetat, më thonë, a i ka bëha një lojë kaqë të larmishme edhe kaq të thellume, sa që besoj ka me kenë shembul, dhe me thonë, kanë njerëzit, kur t'hin Big Brother, dhe me thonë, VIP 3 që se ka mu ba, kanë mu referu të Luizi. Nuk ka kenë vetëm që e ka fitu këtë Big Brother, për ka ndru krejt konceptin e lojës, e ka ndru konceptin si luet njërë teknike, vetë mira të këqijat e veta. Dërsa nga ana e Efit, besoj... Efi, po, më dalëmi të kefi shumë shpejt. Dërsa nga ana e Efit, besoj, nuk ka pas asë gjë, jo të vërtet nga Efi, nuk ka pas asë loj interesit. Në është ta gjaja, gabimi i vetëm është që nuk e ka sëqaru si duhet me Kjarën, që ndodhe ajo përplasja. Po, Efi ka kenë gjithmonë e vërtet. Ka kenë edhe me Luizin, e ka dash, do me thonë, ta mam si shokë si që pa me edhe dja të klipe, e ka dash edhe afë. Efi si djetë emri i të dashu, i Genci, ja di ma koma. Luizit i di mamin, i di motën, i di gruan, ta shmë. Po jo, në sensin që nuk, kjo është një, unë nuk e di 20 veta, o të lutën, që s'po fjasë me të lutën. Ato 20 veta që ishin familjarë, se unë nuk e shofë të tifozerin e madhe të Efit. Tani, absolutisht, Luizi është lojtari për mua më i miri të gjithë Big Brother-ave njërë, kjo s'ka diskutim. Ka bërë diferencën që nga momenti i parë që ka hyrë aty dhe mbi gjitha na ka mahnitur gjithve sepse ka qenë një ndryshim komplet imazhi. Unë e kam pasionur si këngëtare kështu që ti nuk e njihje, kam përshtypjen. Jo, kam qenë shumë e vogël. Se ju kem parë Big Brother që as këngët s'ja dinit. Dhe nga ideali i mirë që e njihnim shumë pak, doli një unë do them një uragan, sepse të zgjohesh e pari mëngjes, flesh i fundit natën, unë e shija aty nga televizori dhe thua si nuk u lodh ky njeri, domethënë, si nuk u lodh, sepse unë e di shumë mirë çfarë domethënë do të flasim për Luizin. Okej, po do flasim po Mikela e fundit shumë shpejt për Efin. Tani që kur kanë qenë debatet mes Efit dhe Oltës, unë nga jashtë shikoj Instagramin e Efit, shikoj komentet dhe ishin gjithë komentet Efi finaliste që në atë kohë. Në momentin që Efi ka dalë, mua dhe Joyt na vinin pa fund mesazhe që donin njerëz të ngrihen në protest për të rikthyer Efin në shtëpi dhe na dërgonin video nga Big Brotherit jashtë, shikoj ky personazh është rikthyer prap dhe ky ka fituar, okay. Pse nuk duhet të kthehet prap? Pra ai nominim që ju bë Efi dhe nga jashtë u pa si pa drejt. Normal që ikëm me pushime se askush nuk e mendoi që do ndodhte ky rikthim dhe në momentin e parë që janë njoftuar, patjetër që do pranonte dhe do ta provonte veten sërish brenda. Kështu okay. Që nuk e shikoj as pak të pjesën. Okej. Okay. Olsa shumë pushimet.
Pushimet nuk të ndimojnë që ti të vish e freskët. Okej, okay, po çfarë ndimojnë? Pushimet ndimojnë që ty të priten fijet, kështu që. Okej, okay, po gjithë kur themi nga pushimet, dita e hënës që të mërshme në punë, se na amprer fijet. Si mund ta shohim ne si një benefit faktin që Efi ka qenë me pushime? Kur ishte me pushime thjesht ju prenë të gjitha fijet që e lidhin me shtëpinë. Okej. Okay. Ishte më e vështirë rikthimi. Se duhet fitoj Efi sipas te Olsa? Po, Efi duhet fitoj se ka luftuar shumë për të mbritur deri këtu, për te të gjithave çfarë janë thënë tani në këtë studio edhe jashtë. Mendoj që është një vajzë me karakter shumë të fortë, me guxim shumë të madh, ka dhënë vlera në këtë format. Dhe pse jo ta fitonte një vajzë dhe unë po i bashkangjitem kësaj idesë që ta fitoj një vajzë Big Brother VIP. Janë lojtarët, nuk hinë me gjeni, domethënë kjo më duket si thymje për vajzat, ta fitojnë një vajzë, ta fitojnë më mirë, nëse është më e mira vajzë, se duhet me kanë tendenca më thon një vajzë. Se pa, sikur për gjynam duket. Ta fitojnë. Jo, nuk është për gjynam, por përderisa u fitua nga një djalë, vitin e shkuar pse mos e fitoj një vajzë këtë vit? Ka qenë thjesht më e mirë, pse u doka më fal një vajzë. Por edhe finalja, se ka bërë një rrugtim shumë të mirë, se nuk duhen hequr edhe meritat e disave. Rrugtimi ka qenë i mirë, po kaq. Në pak çaste nisi fantazoi edhe Efin fituese në rikthimin e saj ato dy javët e para. Sa vota ke çuar për Efin? Oh, nuk e ditane, nuk e kam numëruar, po sigurisht që kam shumë. Okej, s'po i shkoj më thellë, të kontrolloj telefonin. Faleminderit Ilda Beleri dhe Olsa Muhameti që ishit me ne. Tani Valbona Mema do dalin në skenë, do na shkundi skenën, edhe ju ngrihuni, shkrytuni nga krevati se ka një super atmosferë në Fan Club. Po, nona, do këndojmë të dashma. Jo, asgjë s'ka mbaruar, asgjë.
Dukemi si ata njerëz të xheloz që më martohet dikush? Ashtu dukemi. Fuck it. I don't care. Banorët që do të nominoj janë Efi, Kiara dhe Luizi. Dhe sot për Anu si momente duke qenë sepse isha e sigurt që ai s'do dilte. Dua të them që vazhdimisht shoh ca gjëra që s'm'pëlqejnë fare. Okay. Ti e këtu fal ti dhe e di shumë mirë. Ai mas ta kishte dhënë puthin të dushë ty ti kishe ka njerëz së shtëpi. Të të bëj një pyetje? Po. Cila sfida ke lënë në mesti, do një herë? Asnjë. Dhe e the që jam shumë mirë njohëse për gjithën këtë, jam shumë e fatë për këtë që po përjetojmë të gjithë të brënda. Ditari Idea Michel, vajzës që është bërë pjesë e shtëpisë të Big Brother si një kukull Barbie, por rrugës ka treguar që mund të jetë një vajzë me argumentat forta dhe me shumë durim dhe shumë qetësi ka dalë t'ja menaxhoj të gjitha debateve brenda në shtëpi dhe është një nga finalistet me ne në studio sot, Bujar Hoxha, baba Ideas. Mirë se erdhe dhe Gerta Gixhari. Faleminderit që jeni me ne. Dua të ndalem tek zoti Bujar se e kam pasur të pashmangshme të shikoj se sa i përlotur ka qenë gjatë gjithë prezantimit të ditarit të Ideas. A ka qenë kjo mënyra se si e ke ndjekur vajzën tënde dhe gjatë gjithë rrugtimit? Shiko, lotët janë nga këto plepat që ka mbjellë bashkia, nuk ka lidhje me prezantimin. E kam ndjekur gjithkohon rrugtimin edhe. Si të zhdukur Dea në shtëpi? Si ç'është, siç e kam në shtëpi, si ndryshim. Nëse do të thonin tani, nëse Dea do dilte, do thoshte dua të futem prapë në Big Brother, çfarë do i thoja? Asnjëherë se kam ndaluar në gjërat që ka dashur. Gjithkohon do i thoja ik na lërë hat. Se durum 4 muaj. Shiko, na është rregulluar shikimi, se kem filluar gjithë të qarm fshehura në shtëpi. Na është qartësuar shikimi kaq. Kush janë më shumë, mami apo babi? Nuk e kem se qarm fshehura. Pas ka një qanaj? Jo, s'para qan shumë. Nuk qanë, a ishtë djali fort. Si, dua të di si fillim nga arditi, si të zhdukur rrugtimi Ideas në Big Brother? Shiko, Dea... Më falë, Dea është shuar shumë për qetsin dhe për durimi, që unë e ceka dhe pak më parë, a kanë qënë këto armët e fort atë Deas që atë e ka bërë finaliste? Unë mendoj që Dea do mbahet mend për dy gjëra në këtë edicion, Një është nominimi më i fort që ka ndodhur në historinë e Big Brother, që është Kiara, Efi dhe Luizi, dhe për cilën normalisht foli e gjithë Shqipëria. Dhe dyta është qetësia dhe maturia që ka patur Dea. Pa diskutim që deri në gjysmën të këtij rrugtimi un kam qenë ndër ato që e kam cilësuar Dean si banore jo të fortë, por mendoj që ikja e Amosit dhe pastaj fort ajo pjesa e forcës që erdhi pas nominimit, pra pak a shumë vendosi themelet e saj në shtëpi, e bëri Dean të ishte një banore që edhe në debatet më të forta kundrejt Luizit, që e kanë treguar dhe banor të tjerë të fortë që përballë tij realisht heshtin edhe rrin, ka treguar që me maturinë dhe zgjuarsinë e saj ja ka dalë mbas është përsherë dhe tacaroj Luizin me atë qetësinë që ai thoshte pse nuk po reagon. Pra, Dea është tipike ai versioni i gocës që duhet të shkonte në finale pikërisht për këtë qetësinë, për këtë edukatën që ka treguar në shtëpi. Sigurisht ka patur momentet e saj që ne i kemi diskutuar, ka patur pjesë ku ka qenë me Amosin që kanë qenë ato humoret e zi që ne kemi diskutuar, por pa diskutim në këtë finale mund ta themi lirshëm që Dea ka qenë me vërtet personifikimi i vajzës së matur, vajzës së urtë dhe asaj që meriton të ishte në këtë finale. Okej, Gerta, dua të di si e ke parë lojën e Deas, po duke u nisur dhe nga një deklaratë që Luizi ka bërë, sipas të cilës Dea nuk do ishte në finale, nëse nuk do të kishte qenë përputhjen me Amosin. Do ta cilësoja Dean si lojtarja më me fat në atë shtëpi që ka prekur finalen. Dhe vetë Dea nuk e ka besuar deri
pak prime më përpara që do të ishte një finaliste. Nuk ka luajtur si një lojtare me grindin e fort për të qënë në finale. Ka qënë loja e saj, ka qënë në një form të padukshme në shpi, dhe pse them që është lojtare me fatë, sepse lojtaret më të fort, asaj shpi e ka ndalë ka ko. Dhe automatikisht vëndi është hapur për Dejan. Dhe në grup moshën, ta mbaroj pak mendimin, në grup moshën e asaj shpije të lojtarve 21-29, Deja pa diskutim që është lojtarja më e mirë në këtë grup moshë. Ndërsa medaljen e maestros, medaljen e oltës, Deja nuk do të ishte më finalista. Por, pa tjetër që ka cilësit e veta si lojtare, sepse qetësia është për tua admiruar, sidomos në një loj për Big Brotherin, kështu që unë këta e vlerësoj shumë, a mund them diçka dhe është pika e saj më e fort, është pika e saj më e fort, qetësia që ajo ja ka dalë mban, pa diskutim, sepse kemi menduar dhe kemi supozuar që qetësia e Dejas do nxjerri jashtë frenave Luizit. Faktikisht, e ka bërë dhe ka ndodhur në një moment kjo gjë, ka ndodhur në një moment, po. Që kanë dhjetë nga frenat Luizin. Qetësia e Dejas, po, e ka acaruar akoma dhe më tepër Luizin, që ka arritur në kërcënime dhe ka kërkuar dhe ndjesë më bon. Nominimin. Por, dhe ta kundështoja pak pjesën që tha Deja ka pas gjithkohës fatë. Jo, Deja ka treguar që edhe po t'jesh e qetë, e duruar, dhe po mos t'jesh njëri që t'i ndezë zjarë gjatë gjithkohës. Atëre, pse ka pasur fatë? Përveç asaj që thash, që ka ndalë protagonistë fort asaj loje, fati tjetër i Dejas ka qënë sepse nuk është përplasur kur në nominime të forta, në ato nominime ku ty të zemra të re fort nga e marta në të shtunë. Dhe ti, me suspansat e tua, kryon lojra, kryon dinamika, dhe ti si personaj kryoesh, ti kryon personalitetin tënë, dhe shikon rrugtimin tënë se si ty të ka vajtur. Pra, e gjithë kjo qetësie Dejas ka ardhur dhe për shkak të luftës së qetë që Deja e ka zhvilluar, duke mos u përballur dhe me nominimet forta, sepse nuk ka pasur nominimet forta dhe prandaj ka qenë me fatë. Kështu që kjo është edhe një pikë shumë kryesore në lojën e Dejas. Pa diskutim, unë deri diku bie dakord me atë që thua ti. Thjesht është ideja që në këtë lojë kemi parë që shumë nga banorët e fortë janë eliminuar shumë kohë përpara, kështu që ne flasim për atë çfarë kemi parë ditët e fundit dhe sigurisht që Deja është një ndër ato që meritonte. Ama në çoftë se do analizonim çdo lojtar pse ka dalë dhe kur ka dalë, Big Brother është i tillë, është ka të bëjë dhe me fatin, ka të bëjë dhe varet se kur del në nominim dhe me kë del në nominim. Kështu që pa diskutim që në momentin që doli Olta, Deja nuk diskutoheshe si finaliste, sepse kishe maestron, ishte Olta në shtëpi dhe nuk mendoj se maestro, nuk mendoj se maestro. Ne jemi me po të ishte, pastaj mund kishte edhe gjëra të tjera. Pa diskutim, që do ishte më mirë se të shohim analizën e lojës në këtë moment ku jemi, sepse në çoftë ne analizojmë me sikur, i bie që të shkojmë deri diku. Po flasim për një muaj. Po patjetër, sepse po flas në tërësi për lojën e Dejas nga fillimi. E kuptoj, po ne mund të kemi edhe njerëz që kanë dalë në ditën e 20 që ndoshta kanë merituar dhe mund të kishin bërë çuditëra në ditën e 150. Po nuk po them mund, un kam parë, nuk kam më supozime tani ardhit. Tani jemi përballë faktit, përballë lojës që është zhvilluar. Kështu që un mbi fakte po flas. Okej. Mbi një fakt. Gerta, më fal. Mikela, më fal. Dëgjojmë një herë zotin Bujar të flasi pak, meqense e ka vajzë dhe Gerta. Me gjithë gjakftotësinë e saj ngjitur me të, po thot pse Deja nuk duhet të ishte në finale. Ndërkohë Gerta i sjell në krah prindin e Dejas. Tash i prindi i Dejas normal që edhe për mua është e vështirë, sepse lëndohet një familjar kur i thua këto gjëra. Absolutisht nuk lëndohet. Por gjithsesi nuk të rishet nga njeriu është lojë, njeriu nuk lëndohet nga njerëzit që nuk e njohin. Nuk të rishet për këtë arsye. Problemi është në tjetër vend, unë nuk e di me çfarë televizori e shikon, më fal emrin. Ja ta fakoj, ta thoj. Gerta Gjali, gazetare. Mos ke pas probleme kur ke parë Big Brotherin, ke pas probleme me antenën, s'ta ka marrë ndonjëherë. Pse në Gjirokastër i keni pas bërë antenat akoma me kshu, mbamend ato ti të kanaçeve? Nuk ai ta kuptoi se si e ka parë Big Brotherin. Bujar, ti nuk bie dakord me qëndrimin e Gertës? Si mund të bie dakord me një njeri që në një fjalim që mbajti. Por lojën e vajzës tënde jo kurrë, se jam në lojë, ajo do jetë Megi, mund të dëgjova çmimin e parë. Se tani u bëm si Birku dhe ne. Unë do të dëgjova, nuk fola. Ti se ça desh edhe kaq. Po të kej përgjigjen. Por më vajzën tënde se sa për mua. Dakor. S'kam çfarë flas për vajzën time, se vajza ime flet vet. Po pra dakor. E ka treguar vet se kush është. E mirë, e kuptuam nga e ka marr Deja qetësinë në debat.
Shiko vllajin, unë nuk e di se Gerta foli shumë rrjedhshëm. Duhet i ketë shkruar këto mbërpara para se të thoshte. Ka kam turin plot, nuk kanë vetë shkruar diçka. Atëherë po, të gjë pak të më fal, të gjë. Okej, mbaroi Mikela dhe pastaj kalojmë te Ronaldo. Atëherë, unë mbasi dola nga shtëpia e Big Brother dhe nga informacionet që mora jashtë, pak nga akumulimi, e kam gjukuar Dean. Kam hedh dy story për cilat jam bërë shumë pishman. Dhe po, ti kështë një gata njërës që ka thënë duhet kishtë dal Dea dhe jo ti. Që duhet kishtë dal Dea dhe jo unë. Edhe situash jam dzituar, kam pritur momentin që të dal Dea dhe t'ja kërkoj një ndjes për atë reagim që kam bërë në rrjetet e mia sociale. Dhe jam në këtë pikë që i tërhej gjitha fjalët e mia mbrapsht dhe i them që Dea e ka shumë të merituar vendin aty. Se ka treguar që ti nuk duhet jesh dhe njëri skematik, nuk duhet bësh erre dhe debate gjithkohës, që ti dhe me qetësinë dhe me durimin tënd, bëri, siç e tha Arditi, nominimin më të fortë të këtij Big Brotheri. Dhe është sulmuar gjithkohës dhe ka ditur ta mirë menaxhoj dhe nuk ka ofenduar. Mikela i qëndroi këtij mendimi kur është futur Efi brenda në shtëpi dhe personi i parë që ka sulmuar ka qenë Dea? Po, kam qenë kundër pjesës debatit të dy vajzave, unë Efin e dua shumë e kam shumë xhan, por në pjesën e debatit me Dean e ka sulmuar shumë, sa da ajo e kuptoi, u tërhoq dhe kërkoi ndjes. Dhe jam shumë kundra kësaj që tha Olta, Dea e meriton padyshim vendin final. Okej, Ronaldo, pastaj tani unë një pyetje shumë sinqert kisha për zonjën, për Gertën. Domethënë ti këtu je si motra e Oltës, fan se Luizit, fan se Deas, po e marrin vesh domethënë se qartësisht si motra e Oltës nuk është se nëse do ishte si motra e Oltës do ta mbështeste Dean. Gjë e parë, një herë që me sa duket me Oltës që nga konsultuar. Ajo se kam mbështetur. Gazetare dhe ndjek Big Brother. Gazetare, zotria nuk e dinte emrin gazetare, por Ronaldo po ti në cilin pozicion je aty? Më zemra ime ke 2 muaj. Po po pa pozicionin tënd. Një sekond të lutem, a mund të flasë një sekond? Po gjithë dësmja di termin tjerë. Po çdo tyrë më detyr. Ke 2 muaj që delën për sotë televizive dhe nuk doli një moment me Gerta për motrën tënde kur po e kryzonte gjithë Shqipëria. Tregoi një anë tjetër të Oltës. Ja, to po them që del këtu dhe shfrytëzon lojën e motrës tënde në Big Brother vetëm për të bërë e famshme dhe mua nuk ma percepton dot truri se si kam ty përballë në atë kohë këtu kuq dhe jep opinionin për Big Brother. Dëshpërimi për famë është i tmeshëm. Se ti do të ma japësh të drejtën nëse unë ta jap opinion për Big Brother ose jo. Kush e ti ti fëmia ime ora? Dhe dëshpërimi për famë. Ai dishje fëmia ime ora Ronaldo rritu një çik. Në këtë moshë ke ti. Mos e zgjat me mua fare. Do të jesh argumenti tek mosha tani është paketë tempo. Po s'ka lidhje me bagazh. Do vita si nuk do të gjykoj Ronaldo. Do të gjykoj. Do të jap opinion për Big Brother. Fol me Sajmi Muzhakun, fol me mediat, fol me organizatorët që më kanë ftuar. Ronaldo, atëherë një sekondë të sqaroj diçka para se të vazhdojmë diskutimin. Nuk ka asnjë diskutim për ju që jeni aty dhe për të ftuar që janë në panel. Ata kanë një arsye pse janë aty. Gerta Gizari ka ardhur si gazetare ndjekse e Big Brother dhe siç ti the nuk ka mbrojtur Oltën, kjo sepse ka mbajtur një shëndrime objektive në lidhje me gjithë banorët brenda në shtëpi. Kështu që mos ta kthejmë në personale, ta respektojmë pak më shumë një tjetër. Çfarë çfarë kemë më mërcun që ke gjithkohë që e kthen në personale? Çfarë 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 ke? Ora çfarë ke thuaj njëherë për gjithmonë, ora se në çdo studio mban këtë referat gjithkohë. Dhe shfrytëzon motrën tënde që nuk e thon një fjalë. Po më lum të shfrytëzojnë motrën time, ti çahalli, ke është motra ime, ti ku po shfrytëzon? Ti shfrytëzove Luizin, që se ke asgjë, nuk e ke askënd. Është askush për ty. Dakor? E shfrytëzove në mënyrë të patutshme. Dhe prandaj je sot këtu. Dhe prandaj u futet prapë në Big Brother. U futet prej Luisit, dakor? Këtë shfrytëzove. Kështu që okay, mos vazhdo për Ronaldo, të lutem. Mos vazhdo me këtë. Se nuk kemi fokusin ne të dy. Nuk kemi fokusin ne të dy. Të japim respekt. Të japim Ronaldo, qetësi, të lutem. Ronaldo, Gerta, qetësi. Po flasim për Dea Michel. Zoti Bujar, fjala për ty. Vazhdo andi nga ke ardhur më mirë kthell dhe një herë sepse duhet të kur të kthesh, kur të kthesh. Atëherë, jo, Ronaldo, Ronaldo dhe Gerta mjafton. Zoti Bujar, pse duhet fitoj Dea Michel Big Brother? Vazhdojmë diskutimin po flasim për Dea Michel. Keni dhënë prioritet mua vetë kot. Do të them, e keni harxuar minutat kot për mua, megjithatë vazhdoni si doni. Okej. Pse duhet ta fitoj Dea Big Brother? Po minutat kot si harxoj me gjithë. Po sigurisht kemi Ronaldo, që ka një parë. Idea neve finalistë kemi, do merrim me Ronaldo. E do me i vëmendjen patjetër. E do nga gjithë, do nga Luizi, do nga Dea. E do nga të tërë vëmendjen. Keni ndonjë pamduk? Ai nuk jeton dot si
ta marri vëmendje me punën e vet. Ai puna e tij është vetëm muhabet ordiner, edhe do vëmendje patjetër në këtë lloj forme. Kështu që ta lutem, kështu që e gërta. Ne bëshim kështu si baron këtu. Me këtë do të marr vëmendje nga motra me sipër. Po i kurse të pyes ti unë se okay, a do të bëj ditë? Ore ti ke shumë kalamat që kanë dalë në televizor ti çen kalamat e lidhur me fans. Vjen më son shëu me fans atë Dea Michelle. Eni më gjon. Falim fansat të gjithë finalistëve, të katër finalistëve të Big Brother VIP Albania. Jam këtu. Fitore! Ne, fansat, në fakt janë edhe miqtë më të afërt të Dea, siç po diskutohet në studio. Do të kemi edhe pjesën për Luizin, ruajni zërin. Ruajni zërin, bateritë, energjinë. Ja me Desin dhe me Diamantin. O, zoti matë, që si duen, që okay, Quna, shpetë e shpetë, në tregoni pse duhet ta fitoj Big Brother VIP, Dea Michelle. Okay. Dea ka shumë arsye për ta fituar Bigun, po një gjë që... Mirë, kohën e dur. Mendoj që duhet ta fitoj Dea për shkak se ka qenë një lojtare, ka qenë një banore shumë e fortë, jo një lojtare e fortë, që vlen për të përmendur. Një banore e fortë. Dea e ka thënë edhe vetë aty që nuk është në lojë, po tregon veten në 360 gradë të saj. Kushtimin që është një reality show, edhe në fund të ditës është një sfidë nervash, emocionesh, edhe nuk ka lojë. Aty ata jetojnë me njëri tjetrin, edhe situatat që duhet të përballojnë duhet të jenë situata sa më reale. Diamant, ty të ka surprizuar Dea në një moment me sa e njeti nga jashtë, si shoqe, si Mikel? Kesh po, një pik të karakterit një tipar të saj që nuk ta prisë mendja që ajo e zotronte. E kam thënë dhe shumë herë tjera kur kam pyetur, po jo për ty. Okej, ma thuaj vetëm me një fjalë. Me një fjalë. Na ka surprizuar për faktin se si ka arrit. Bëhet pak të mërzitshëm. Jepi. Unë mendoj që Dea meriton ta fitoj sepse është një personazh që është ndryshe nga ata që shohim aty, edhe ka qenë një model tepër interesant për gjithë tërin që ta ndjekën. Okej, super. Çfarë oponente keni ju të Luizit? Çfarë loje të fortë? Çfarë loje të fortë ka zhvilluar Dea Michelle? Çfarë loje të fortë ka zhvilluar Dea Michelle kur i vetmi nominim i fortë që ajo ka kaluar është me Ten dhe me Olt, më lutem. Po. Sa për DNI-n, që ose nuk e di, është me fat, jo me... Dea ka bërë nominimin më të fortë. Ali, këtë përgjigje? Oke, këtë përgjigje. Ene, ndërkohë që ti që e kësa në turmën të ndë, ne do të rikthehemi sërish në lidhje me ty dhe do vazhdojmë diskutimin në studio, se këtu po bëhet njësoj si aty. Po, Megi, të digjoj, të ulem në gjunjë? Jo, jeni do lidhemi sërish bashkë, po vazhdojmë diskutimet në studio, mbaj nën kontroll, okay? Tjetër. Në urdhrat e tua. Atëherë. Zoti Bujar, e pe ç'bëhet për Dean? Tim Qershiza. Nuk më lan zhurma të dëgjoja ç'a bëj. E po mi normal është tani se tifozeria. Dhe kjo gjë po ndodh rëndom. Atje ku ka zhurmë nuk ka mendim. Okay, tani me shumë qetësi dua të dëgjoj mendimin tënd për dy pika kryesore. Dea, vajza jote, është përfolur shumë si një banore që ja ka dalë deri në finale në përmjet disa flirteve të vogla të diskutuara brënda në shtëpi, si që po përflitet dhe këtu që është e fati, nërko Dea ka të reguar që është një vajzë e fort, që është një vajzë më argumenta, që është një vajzë që ditë përfshiet në debate dhe njësisht, Dea ka të reguar që mund t'jetë një artiste shumë e mirë, ti si e ke parë? Shikos si... Dua një mendim shumë të sinqertë një babaj, sepse njerëzit vërtet... Nuk kam si flasë në dyshe për vajzën dhe. Dea e ka njësur qetë, Big Brotherin, ka studuar, se unë e jo Dea në shumë mirë, se këshu jemi ne. Jemi arkitektën, e studuem para se... Si merë meritat për gotësën...
Besoj që ka luajtur mirë me ngritjen e kohës crescendo. Në qoftë se krahojmë djathtë nuk është dakord, nuk ka ndonjë problem. Jo, gjithsej dakord. Po. S'ka asgjë. Siç e thave, zotria bëri një nominim shumë të fuqishëm që donte të kishe pak kurajo që ta bëja atë nominim. Që të jemi të qartë të gjithë, çdo gjë është në kuadër të lojës. Ka pas bullizim të tmeshëm për Dean, të cilin unë e kam duruar duke pirë një paketë cigare jashtë shtëpisë, kur Dea është kërcënuar në mënyrë verbale, do të shkel me këmbë, do të të shtypë. Ky është imazhi që duhet japim në Shqipërisë. Kjo është ajo që mendojmë ne për femrat. Ka pasi mendim dhe një bullizim kur u fut Efi herën e fundit dhe mua më vjen gjuna që kam një femër në krah dhe gjykon në këtë mënyrë. Kur tre veta që një person është këtu, Efi, Luizi dhe Kiara, nuk do ta marrë për keq, është në kuadër të lojës, nuk ka rëndësi se si më shikojnë njerëzit, unë them atë që mendoj. I thoshin mos qaj, ha, do qash tani, do qash, çfarë është kjo? Ku jemi këtu te filmi Lulkuqja në Mimure? Çfarë po ndodh? Po fiton maskilizmi dhe po shkelet me këmbë një femër që nuk ka bërë asgjë. Të gjitha femrat kanë shok dhe shoqe kur janë jashtë. Çdo të thotë, ku jemi këtu para 100 vjetësh, që në qofë se i dhe dorë një mashkulli, do thua që ti e lidhur me të. Në qofë se bërë qik mua bet me një mashkull, do të thotë që ti e këtë dashur. Qfar po bëdhë shu? Në momentin që në këtë vënd do barazohet femra me mashkullin, atëherë këtë vënd do këtë të drejtë për të hyrë në Evropë, më ndoj unë. Ju e shikoni se qfar ndodhë për rethë. Jo në Tiranë, po në Rethina. Okej, Kiara? Unë mendoj që këtu është, para se të flasësh, këtu është një femër si pas mendimi tim, me shpirt e themë dhe kam thënë që në fillim, dhe ajo është e bullizuar. Okej, po humori... Dhe është femëra që është përballë me. Qoftë e loja, dhe qoftë gjithë kohën, nuk ju dha kurrë drejta që të luan të ashtu si e mendon të ajo. Kiara, do të thuash diçka? Jo, tani mbas gjithë situatave që kanë kaluar, nuk kam rëndësi të diskutojmë çfarë kemi përjetuar në ato momente, sigurisht që ka pas padrejtësi, por e rëndësishme është për zotërinë që Dea është në finale dhe unë i uroj shumë suksese, bëhet shumë qefi që ka. Ju të gjithë jeni miqtë e mi, duhet ta dini. Patjetër. Kjo që mbaroi. Edhe ti jeni të sigurt që ju dua shumë të gjithë. Por përsa i përket kuadrit të lojës, nuk duhet që të bullizojmë dhe të kërcënojmë. Jo shikoni se çfarë ndodh në vendin tonë. Është e tmeshme kjo që ndodh. Po humori i zi Dea që është diskutuar shumë brenda shtëpisë. Humor të zi bëjmë të gjithë. Tjeni të bindur, mos bëhemi hipokrit. Të gjithë bëjmë humor të zi kur jemi në rrethet tona. A është herët në Shqipëri që kjo gjë të kuptohet edhe të pranohet? Dea ka kërkuar ndjesë për atë. Mos duhet të kërkojmë ndjesë familjarisht? Jo, nuk është nevoja. Ai është kapitulli mbyllur. Thjesht dua ta di në raport me lojën, a ka qenë kjo një nga arsyet pse edhe Dea është komentuar shumë si një personazh shumë thon nuk e meriton finalen, a ka qenë? Me gjë kam thënë edhe herë tjetër, nga njerëz të cilët nuk kanë guximin që të vendosin foton dhe emrin e tyre në Instagram atje ku komentojnë. Nuk kam si ta marr bazë mendimin e tyre. Okej. Okay. Gjerta. E rëndësishme është që Dea është në finale, kështu që gjithçka është ka përcyer. E rëndësishme dhe të gjitha gjykimet që janë bërë në lidhje me do të ndërpresë më ndërpër. Nuk është e rëndësishme që Dea është në finale. E rëndësishme është që Dea të tregoj veten, që është një vajzë e mirë, e qetë, e edukuar me nivel, s'ka pyer, s'ka ofenduar. Është shembull i vajzave të mira shqiptare. Patjetër që i ka treguar gjitha këto veti. Është vajza edhe në fillim. Që çdo babat do donte ta kishte në shtëpi. Që qetësia është, që ka Dea është për t'u admiruar, nuk diskutohet, por puna është se, ja, atë përplasjen që ajo ka patur me Efin, tash është bërë shoqe me Efin. Po ne dim të falim, njeri u menqur dit të falim, ne mi shqiptarë të gjithë, nuk do there me tjetër. Pa tjetër, ti e gri me motrën të atë dhe ku vjen funa prap, do pajto është gjithë shoqëria dhe gjithë njerëzit e dashur, zien, falen, pajtojnë, sepse dashuria është, dhe misia është më rëndësishme. Nuk vjen këtu tani jo po e kundër shtoj. Shumë mirë. Po thoja që është për të admiruar sepse dhe me Efin thash që është zën, është bërë shoqe dhe kjo veti është për të admiruar tek një njerëz.
Ce po thoja unë? Ok, qetësor. Ore, ç'a keni me mua? Se kuptoj. Nuk kemi, nuk besoj se ka njëri diçka me ty, por doim të sqaroni pak a shumë me këndvështrimin si e kam parë unë atë reality në këtë moment. Reality ka të bëjë me konkurrent nga mosha 18 vjeç e lart. Çdo kush që merr pjesë e di që do të përballet mbi moshën 18 vjeç me individë dhe karaktere shumë të sofistikuar. Atje toleranca nuk është e bazuar mbi gjini, në fakt apo mbi moshë. Edhe unë jam djeri presionuar, nën presion nga EFI momentet e fundit, në momentet e fundit fare, e vendosur një pozitë shumë të vështirë. Por në fund fundit, unë për EFI nisha një konkurent, dhe EFI për mua ishte një konkurente. Dhe kjo gjë ne na bën që të luajmë agresivisht ose në paqe, sipas momentit. Okay. Që do doja ta prjetonit pak. Okej, okay. Ardit, me kë mendon se e ka luftën për podin Dea me banorët e tjerë? Sigurisht e ka me EFI-n. Është më së qartë që është me EFI-n për dy arsye. Një, sepse EFI është oponenca më e fortë e Luizit, dhe arsyeja tjetër është sepse normalisht Kristi nuk është më në, le themi, në ekuacionin e dyshës së fundit. Për mendimin tim gjithmonë, sepse nuk dua të të hamendsoj zgjedhjen e publikut. Falë ndërprerja. Luizi vetëm Luizi dhe Dea janë dy karaktere që do përplasen në fund. EFI, unë nuk e di se çfarë petitë EFI ose çfarë ke patitë Kristi, janë shikimet e tua, por këto dy karaktere shikoj që janë pjesë e momentit final. Shikoj, pas që ndërpresa bisedën, jo, jo, s'ka problem, që EFI është konkurrenta më e fortë pas Luizit, për momentin kjo s'ka diskutim. Arsyet pse është pastaj? Po mi kur thua me EFI, atë të thua që Dea po lufton për vendin e dytë. Po patjetër. Okej, Bujar. Me kë mendon ti, ti mendon që Dea ka luftën për vendin e parë apo për vendin e dytë? Ta marrësh kështu si të fol. Jo, jo, nuk po flas, më fal, për të thënë diçka. Nuk po flasim kush e meriton, se sa të flasim realisht ku ndodhemi dhe situata që situata që ndodhemi është që Luizi momentalisht është i padiskutueshëm. Dhe është i paprekshëm. Arsyet janë shumë të gjata. A ka luajtur mirë apo keq, me moral apo pa moral, pa diskutim, dhe këtu kemi shumë vend për diskutuar dhe unë kam diskutuar çdo javë. Po flasim momentalisht, nuk besoj që as Dea dhe as EFI ta rrezikojnë Luizin drejt fitores. Ato dy fjalët i thej, pa diskutueshëm dhe i paprekshëm, do merja vetëm të pa diskutueshim, se kështu të paprekshmin, se është i paprekshëm, që kur ka bërë bullizime dhe gjëra dhe nuk i ka thënë njerëj gjë, kjo është. Po prandaj po të them, patjetër. Megjithatë, ato e kemi diskutuar dhe gjykuar. Shiko, edhe a disha nuk më pëlqen këtë vit, por këtë gjë nuk më pëlqen. Ai bullizuar disa herë, qoftë edhe nga Luizi apo edhe nga lojtarë të tjerë, Dea me karakterin dhe me tipin e vet, i ka ulur vetë gjakrat. Kështu që tash nuk ka më vend diskutim që Dea është bullizuar, sepse aty si tha qetësori të tërë janë bullizuar. Se kur themi për Dea, mendoca do të them për Olta tani. Big Brother, do të thonë, kështu që çfarë do të them për Olta? Nuk diskutohet që Aloja ka sforcot jashtëzakonshme dhe ka presion nervash, por ka qenë vetë Dea që ka ulur gjakrat, sepse në momentin që është përplasur dhe është sulmuar nga Luizi në Prime, kërkoi ndihmën e Arbanës, e mori Arbana Luizin në dhomë të rrëfimit, qetësoi Luizin dhe Dea shpëtoi, domethënë nuk u përball më Dea, nuk vazhdoi më kjo lloj përballje gjatë ditëve në vijim. Unë bëj aty që dëgjova që Arbana e mori Luizin në dhomë të rrëfimit dhe qetësoi dhe Dea shpëtoi. E kupton? Domethënë shpëtoi nga sulmi vazhdueshëm i Luizit, nuk e sulmoi më Luizi. Luizi nuk e ka sulmuar vazhdueshëm. Nuk e ka sulmuar vazhdimisht, nuk ka qenë ajo vajza që është sulmuar si brenda shtëpisë. Domethënë nuk duhet ta shesim si viktimizim këtë gjë. Ç'a viktimizimi? Në lojën e Deas. Loja ka Dea e ka përballuar shumë mirë, nuk është se është trëmbur nga kjo gjë. Sepse situatat kanë ardhur në mënyrë të tillë që janë mbyllur shumë shpejt, nuk kanë vazhduar gjatë. Big Brother nuk është luftë romake apo luftë gladiatoresh para 2000 vjetësh në Rom, ku njerëzit marrin shpata dhe vrasin njëri tjetrin. Është një eksperiment nuk është, ku mblidhen njerëzit. Po, është. Ku mblidhen njerëzit dhe nën trysnin dhe nën presionin që kanë, e ka thënë një profesor të, nxjerrin personalitetin e tyre, të tyrin apo të dyfishtin, dhe në fund fiton më i miri. Me këtë fjali që thash, më i miri dhe se jo, kush e nuk fiton Big Brother. Nuk jam dakord që mund fitoj më i miri, por është ai që përballoi më shumë presionin, ai që ditit bëj lojën, dhe loja Big Brotherit kjo është me të mirat dhe të këqijat e veta, kështu që të mirë nuk ka, perfekt nuk ka, të gjithë kemi ato mangësi tona. Shiko, ajo që mua, ajo që mua nuk më pëlqen. Më i miri Big Brother nuk ekziston fare. Gerta. Më i afti dhe më i lojtari po.
Ajo është në sensin e lojës, kjo është ajo që parashikohet për një fitues. Gjëja që më ka shqetësuar më së tepër në këtë edicion është kjo kryefjala në kuadër të lojës. Tani çfarë nuk kuptojmë me këto në kuadër të lojës? Nuk kuptojmë se kemi parë një falsitet nga dita e parë deri në ditën 130, apo nuk kuptojmë çfarë? Që ndjenjat aty brenda nuk janë reale, apo nuk kuptojmë që sulmet nga njëri tjetrit nuk janë reale, nuk kuptojmë që këto miqësitë e krijuara apo aleancat e krijuara nuk janë thjesht asgjë, po thjesht një falsitet? Janë të ndërtuara. Çfarë nuk kuptojmë? Se nuk e kuptojmë çfarë doni thoni këtë gjë kur thoni në kuadër. Një lojë kur ne të dy mund të luajmë një lojë letre. Jo Mikela, jo Mikela, se Big Brother është një reality show, nuk është vetëm një. Dhe ajo aty është që kush do fitoj më i mirë, po, ditën që ai spektakël mbyllet, do thotë ti mos merr asgjë personale dhe mund të jemi miq shumë. Asgjë personale, po aty kemi të bëjmë me njerëz. Kemi të bëjmë me njerëz që janë në me shpirt trauman, kemi të bëjmë me karaktere njerëzore. Ti akoma sot kësaj dite nga Big Brother ku ti ishe për hatërmbetjet që ti kishe vazhdon dhe i mban ato hatërmbetje? Po pra, sepse këtë po dua të shpjegoj, ju po thoni në kuadër të lojës sulmi, në kuadër të lojës armiqësit. Unë nuk mendoj që janë të gjitha në kuadër të lojës, më kupton? Pra, praktikisht kur ka mbaruar Big Brother, ashtu siç ka mbaruar çdo Big Brother, njerëzit patjetër që ulën diskutojnë, se në fund ditës njerëzit shuajnë gjakmarrjet, një moment shuajnë dy debate Big Brotheri. Por kur themi në kuadër të lojës, ne po fusim çdo gjë në kuadër të lojës, dhe kjo nuk është normale. Sepse ne nuk kemi ne si publik. Okej, po. Në lojës e ka thënë Luizi për sulmet që ka pas drejt për drejt me banorët. Shumë shumë gjëra janë reale, shumica gjërave janë reale, po gjithmonë jo, jo, fal një sekond, po gjithmonë ka kanë një nën ton, që ka kanë çdo person që ka kanë atë shtëpi ka ditë që mund të jetë edhe jo reale, por nuk ka se s'kan kanë gjëra reale. Edhe njerëz do të thonë që kanë ditë me lutje, edhe që kanë dashur me lutje kanë shfrytzuar këtë gjë. Po nuk ka se janë urrejt me njëni tjetrin ose kanë pas një dashaketësi të madhe dhe thjesht i kanë shfrytzuar situatat. Për shembull, nëse pa flasim për Dean, Dea ka kanë personi që ka kanë ndoshta se ka përdor këtë gjë, se ka kanë person edhe është u vlerësuar dhe erdhi në finale. Kena pas disa lloje karakteresh. Po, u vlerësua pra, Dea u vlerësu për shembullin që ishte si vajzë. Kristi dhe Dea zemra ime janë finalist aksidentalist. O, gjithë shka ndodhë në njërë aksidentalist. Jo, okej, me ndonë ti Ronaldo, por Teja, me ndonë dryshe Teja, një avantaj dhe një disavantaj i Deas në lojë. Unë nuk duhet të flas njërë për pjesën që thonë që Dea ishte lojtare, është në finale për shka këtë fatit që ka pasur, ose lojtarët e fort kanë dalë gja. Nuk është e vërtet, po të ishim lojtarë të fort, ne që jemi këtu, do ishim akoma brënda në shtëpi. Nuk kemi lojtarë të fort, prandaj kemi dalë. Dea është lojtare e fort, prandaj është në finale dhe është finaliste. Nuk e kuptoj të Dea. Po kam qënë, edhe kam qënë për balë Dea. Unë personalisht kam dalë për balë Dea, Dea më ka eliminuar. Pse, sepse është lojtare, më e fort ka qënë Dea, po së shtë tjetër. Nuk nominimi të tjera, ku Dea ka qënë gjithë shpia. Është gjevje, është gjevje ka shkuat, nuk është fa Dea. Është gjevje që ka për publiku donë të Dea, nuk e përse unë, që do të që ajo është lojtare më mirë se sa unë. Sigurisht, nuk ishe e fort për balë Dea, se dhe dole. Dea! Që do thotë që Dea ka arritur deri atje ku është sepse është lojtare e fortë në mënyrën e saj. Atë ishte Dea, po të ishte. Nuk ka nevojë që të jemi harbut, që të kërcënojmë, që të bërtasim, që të bëjmë vetëm sherrë, që të quhemi lojtarë të fortë. Dea lojtara që forca për të qenë fituese? Patjetër. Patjetër, është shumë në cilin moment dhe në cilin javë ke menduar Dea si finaliste? Në mendimin tim Dea ka çdo tipar pozitiv që duhet ketë një fitues. Ka durim, ka argument, ditë bëj lojë. Ronaldo, kur të kemë emision do të ftoj sërish, mos kimë reaksë, di ku e kemë blefin, nga që s'ka marrë në emision. Prandaj aty e kemë blefin. Mos kimë reaksë fare. Do të ftojnë. Gjerta të lutem mos e ka zë profesionale. Zoti Bujar një koment të fundit për lojën e Deas sepse duhet ta mbyllim. Shiko, se fola si arbëm dhe ne, folëm shumë pak se nuk të lanë këta. Fatkesish këto janë tifozeri që kryon Big Brother, edhe konfliktet, edhe gjithë inatet po, që mbarë nga brapa. Në qofë se thua shumë fjallës, do të thotë se flet drejt, mund të vlasës dhe pak dhe drejt. Po ti e bëre këtë, kështë ti t'jesh i qetë për përfajsimin që i bëre vajzës tënde, ti ke folur pak dhe sa. Shiko, unë jam i qetë me përfajsimin që ka bërë vajza i me aty. Shumica e njerëzve që flasin, mendoj dhe problemi televizorit që ka zonja në kraktu, e ndjekin Big Brotherin nga postimet dhe nga TikToku. Dhe nuk e shofin. Kam qenë unë ajo që e kam kundërshtuar. Atëre duhet të kesh, më fal, atëre duhet të kesh një problem me shikimin. Ose duhet të kesh një problem me gjykimin. Se nuk ka mundësi. Dea ka luftuar, mua vjen gjuna edhe për mendimin që shpreh Ronaldo. Për çfarë ti do të mbrojtë Amosit? Për shkak të atë momenti, unë kam dashur Dean deri në atë moment.
Dhe në atë moment unë e kam dashur si lojtare, më ka pëlqyer. Dhe është vetëm që ka luajtur vetëm. Përballë Amosit. Dhe është vetëm që ka luajtur vetëm. Dhe nuk i doli në mbrojtje atij. Për çfarë do të dilte në mbrojtje? Që nuk e meritonte absolutisht. Për çfarë? Unë aty fillova të kisha pikpyetjet e mia për Dean. Nuk arrita kuptoj se ku e çu. Ça Big Brother shikon ti? Ja prandaj po ta përmenda një argument. Mos shoj ndonjë tjetër këtë, s'ka mundësi. Që të tregoj, domethënë që e kam parë Big Brotherin shumë mirë. Okej, zoti Bujar, meqense jemi në limit kohës dhe kemi kohën të barabartë për gjithë konkurrentët. Meqense je babai Ideas dhe besoj personi që mund të flasë më shumë ne. Është sigurt që jam babai Ideas. Është sigurt, okej, po ngjanin fakt. Dua të di, meqense televotimi është i hapur dhe shqiptarët do mund të votojnë për gjatë gjithë javës për personin që do shkojnë në finale, se ke një thirrje drejtuar personi që do fitoj Big Brother, nëse ke një thirrje drejtuar shqiptarëve, pse Dea Michel duhet fitoj Big Brother? Shumë pak sekonda. E di pse politika është e keqe, se nuk vjen njerëzit e mirë. E di pse po ndodh kjo gjë. Se ata që janë njerëz të mirë, intelektual, miq të mirë, nuk parapërzihen shumë në votime. Megjithatë, nëse ky vend duhet që t'i thoj stop bullizimin ndaj femrës, kërcënimeve, të gjitha gjërave, atëherë duhet që ta vendosi. Këtu ndahet. Okej. Me këtë e mbyllim, shumë faleminderit që ishe me ne në studio. Faleminderit Gerta që ishe me ne. Nuk e di pse gjithmonë ardha jote në studio shoqërohet me kaq shumë polemika, po merre pozitivisht këtë. Ndërkohë ne do të ndjekim publicitet dhe do të rikthehemi për të diskutuar Luiz Eilin. Ka dollë 3 muaj për e se mortë. Êshtë diçka e shërushme? A ta thojmë, është e rralë. Êshtë e rralë? Një mëtë klinika ishë në botë të e bashkë. Êshtë tjera kush, pa mërësi se mund ka në 3 herë në të shpi, dhe pa ta frikë, do më thonë, se është fikë si që ma përshkru të aji. Një e ta gjallë, më hyri frikë, në kapi angësi, dhe do shë se zbën e folim diken, dhe a ishte kjara që ishte jashtë Liban. Pra gëzon shëndet të plot. Shapote më. Falmime mua. Shapote më. Falmime mua. Për shpam, burë e dhe grua. Kemë lojë. Dhe do bëj maksimumin për të dhe çdo sakrificë që ke bati. Ti kujton se fiton me mua këtë lojë? I kaq. Je thjesht duhet të torturoj veten, kaq po them. Ka drejt Luiz. Mos e merr veten qaf bien fikët këtu. Je thjesht duhet të torturoj veten. Ti do të jam zor më njëri, si nuk të rrit. Je mirë si ke qenë. Pse? Ka. Do të bësh gjëra ime. Për vërtetë. Unë fal. Fal të dëgjoj bavë. Diskutim një nga personazhet më të klikuara, ka thyer rekorde ndjekësish në rrjetet sociale, madje pas smundjes që le të themi u bë aq e bujshme dhe ai e deklaroi brenda shtëpisë, njerëzit dolën edhe në protest për Luiz Eilin. Me ne në studio Ina Kolçaku, aktiviste, faleminderit që jemi ne. Meridian Ramçaj, ish banori Big Brother, gjithashtu edhe Tim Luiz. Meridian, dua të filloj më njëherë me ty, çfarë e bën Luiz Eilin kaq joshës për publikun? Dgjoj. Çfarë bën? Tash gjithë e dinë që është faktor. Ah, na tregon pak gruzën më. Ah,
Luiza e dit. Qo, ky është në fakt hashtagu. Ky është hashtagu që un kam filluar me datë 29 dhjetor. Dhe sot ka thyr absolutisht çdo rekord në rrjetet sociale. Okej. Okay. Që është hashtagu më klikuar sot që flasim bash. Çfarë bën? Është shumë thjesht e kuptueshme, ai është kryefjala e këtij Big Brotheri. Mbi gjitha mund të quaj pas i hezitimi që ai është Big Brother si vjetshëm. Në qovë se suksesi i gjithë të Big Brother që ka pas këtyre rekordit të këti Big Brother që ka qenë si vjetë, është falë Luizit. Asi nuk e muhon do të, pavarësisht se disa nga brënda mundon, se duhet bëtë oponenca, dikush duhet flasi kundra, për keq ose për mirë, ndoshta edhe për hirë të spektaklit, ndoshta edhe për qenë një pjesë e kontrabetalit bicikletës, edhe bicikleta kur merret shpejtësinë e madhe, duhet dikush ta ketë atë kontrabetalin thjesht për ta frenuar pak. Por një gjë duhet ta kuptoni që gjithë bien dakord, absolutisht edhe kundërshtari më i afërt un pa Gerdën, që sot ka qenë kundërshtarët më të ashpër të Luizit, që un kam qenë shpesh në debate televizive, mund të shikosh Gerda Gixhan që është fanse Luizit, çfarë pret më shumë. Okej, në këtë rast nuk mund të themi që duhet shqetësohemi kur fillojnë a duan të gjithë. Ka raste që nuk duhet shqetësohemi, ka raste që shqetësohemi nga në fakt, okay. Mirë të bën shqetësimin në fakt sepse të vënë atë gjumin letargjik tëndin, por që ky është rasti i kundërt. Okej. Okay. Ina, Luizi ka arritur kulmin e gjithë vëmendjes në eksperiencën e tij Big Brother pas momentit që Rrëfeu se kishte një smundje. Shqiptarët e deshën jashtëzakonisht shumë pas asaj. Tani Luizi është në finale, ti si e shikon këtë? Në fakt Luizi jo vetëm që është patjetër kryefjala, sepse tregojnë hashtagët dhe klikimet, por unë mendoj që Luizi do ta kishte zilit çdo influencer. Sepse mendoj që është nga personazhet e parë që njerëzit filluan të kopjonin ngjyrën e flokëve, modelin e flokëve. Dhe të themi atë që është, po ai krijoi influencën e tij që patjetër nuk është e padiskutueshme tashmë dhe është fakt. Ajo që ndodhi dhe që unë mendoj, të paktën nga ana e turmës psikologjisë së turmës, ishte fakti sepse në atë moment, në momentin që ndodhi sëmundja, shquarja në spitale të tjera të tjerë, në atë moment çdo njeri ishte kundër Luisit dhe në momentin që ne kemi një personazh ku çdo njeri është kundër dhe po tentohet çdo njeri duket që po sulmon, absolutisht që njerëzit kanë tendencën që të mbështesin këtë njeriu që patjetër duket për momentin vetëm vetëm e kundërshtar. Kështu që mendoj që ky ishte spuntoja më e madhe që kishte ai dhe pastaj turma bëri të veten edhe u amplifikua. Okej, okay, Ardit. Shiko, ai ka qenë një ndër momentet më kritike të këtij Big Brotheri, ndoshta dhe një ndër kulminacionet e këtij sezoni. Dhe sigurisht ne kemi folur shumë gjatë për këtë pjesë, pa diskutim dhe Luizi ka reflektuar mbi atë që ka ndodhur. Un kam qenë një ndër ato që nuk kam qenë dakord me mënyrën se si u përcoll nga ana e Luizit. Pa diskutim, thash secili vendos ta luaj lojën në mënyrën e tij, duke patur ato kufinë të tij dhe parimet e tij, dhe këto ndoshta parimet e Luizit nuk janë parimet e mia apo askujt në këtë sallë. Por që pa diskutim ai ka qenë një moment kritik që njerëzit që Luizi ishte në limite ose për të urryer nga gjithë Shqipëria ose për të dashur nga gjithë Shqipëria. Ky ka qenë pikërisht momenti kur Luizi u rifut në shtëpi për herë të dytë dhe përdori le të themi hapësirën për të bërë popullin që dashuroi me të. Pak a shumë luajti viktimën. Unë nuk mendoj që për ta ndërhyrë te kjo pjesë. Unë nuk mendoj që Luizi këtë e bëri me dashje dhe parashikoi që kjo gjëja do sillte këtë masivitet po, e para. Nuk e thashtë. Jo. Po flasim për viktim. Unë akoma sot e kësaj dite. Po kjo fjala vazhdoj... viktim këtë Big Brother është bë. Po pra, pikërisht, domethënë po flasim, po kur themi viktim, pra ne duhet jemi të bindur për diçka. Durojmë edhe 6 ditë. Ma duruam 4 muaj, mos durojmë edhe 6 ditë për të marrë vesh një të vërtetë kur dalej që mund ta thoj. Çfarë vërtet do marrin vesh ato janë? Çfarë përpiqesh thua? Çfarë mund të marrin vesh në kur dalin? Po them që kur dalej ai duhet ta shpjegoj tamam se nuk është më në rangun e lojës. Për çfarë është bërë, si është bërë gjitha me radhë. Unë të gjën nëse mbani mend, Megun e kam thënë këtu në janar. Apo jo. Po nuk kam qenë gjitha studiot televizive në Top Channel, të cilin e kam thënë, ka qenë një mënyrë që ai e ka zgjedhur, e ka bërë, por unë dua di një të vërtetë tjetër nga Luizi kur ai dali jashtë. Është shumë thjesht ta akuzosh. Po e kam thënë pra, ai mos ta thuash më këto epitete që i vënë nga herë nuk janë të denjura dhe të duhura, sepse shpeshherë njerëzit i vënë epitetet dhe pastaj kur janë aty mbrapa, edhe kërkojnë falje, edhe i tërheqin, pra nëse i vënë epitetet, thuaj epitetin dhe mbaje, edhe atje jashtë kuintave, edhe brenda kuintave, edhe kur janë tavolinë me njerëz të tjerë. E di një informacion kam, e di që ekziston një libër, autori nuk e mbaj mend për momentin, fatkeqësisht, por ekziston një libër që tregon se si mund të manipulosh mendjet njerëzore dhe një nga karakteristikat, një nga mënyrat kryesore për ta bërë këtë gjë, thot tekstualisht, krijo një sëmundje për gënjeshtroje. Okej, okay, kjo është aftësia apo çfarë është?
Jo, dua të di, prandaj ti the presi një përgjigje. Më fal, është aftësi apo viktimizim? A mund të ketë qenë kjo një strategji? Më fal, është aftësi apo viktimizim, Megji? Është aftësi absolutisht. Unë vazhdoj. Unë nuk mendoj që ishte e menduar mirë, unë mendoj që ajo që ndodhi dhe mënyra se si gjithë publiku u bë për veten, mbas atij momenti ishte pikërisht fakti që u qëndrua i vetëm përballë gjithë njerëzve të tjerë. Sepse normalisht në momentin që unë ty të them diçka që nuk qëndron dhe ti e merr vesh që nuk është e vërtet, patjetër që ti nuk do jesh më i dashur me mua. Shumë gjëra nuk kanë qenë të mira për ju. Ato që ka bërë Luizi, për që kanë qenë për një pjesë të vogël, domethënë është minorancë, por që është e përkthyer në fakt në dashuri nga publiku. Po çfarë thotë deri tani? Po sa po çfarë po thoja? Ma thënë çfarë po? Jo, unë nuk e kuptoj për çfarë po më kundërshtoj se unë këtë thash. Pra kjo gjë ndodhi dhe publiku e deshi këtë gjë. Ah, okay. Shiko, ajo që më bën mua të qesh edhe në ditën e fundit të këtij Big Brotheri është akoma që ka ca njerëz që vazhdojnë dhe nuk besojnë as vet Luizin. Luizi ka folur, nuk e kuptoj, kjo është një diskutim shumë i mbyllur për muajsh, dhe Luizi e ka thënë gjën e tij, ka thënë versionin e tij, për çfarë duhet të vazhdojmë të presim ne edhe 6 ditë për në fakt kemi dëgjuar versione. Okay, një dialog që ka bënë Luizin për këtë. Problemi është ne kemi dëgjuar versione pafund, që nga versionet e avokatit që mapa janë të rëshur. Mos a kupton, është më fal, më ke ulë të diskutohet. Tash duhet më të jesh. Gerti, më fal, okay Gerti. E shpjegoj këtë situatë, edhe e kishte pa edhe te një Big Brother, nuk e di ku sa i ka pa gjithë Big Brother të mundshme. Që një personazh krijoi një situatë tillë për të fituar antipati tek lojtarët, por ai kishte fituar simpati te publiku, edhe Luizi ishte koshient kur e bani këtë gjë. Ndoshta Luizi mund të ketë diçka underlying, edhe për librin që folet i është Robert Greene, For the Laws of Power, që mos ja ulin vlerat Luizi se ai gati çdo lloj veprimi ta bën me një paramendim. Kështu që unë mendoj që e kam menduar. Përpara se të flasim një herë, se ne kemi Kiarën në studio, edhe mendoj që është gjithë duhet i hapni rrugë Kiarës një herë të flasë, se vetëm ajo mund të flasë për burrin e vet. Kiara, ti ke qenë brenda në shtëpi kur kjo gjë ka ndodhur. Atëherë le të themi që nuk e përjetove shumë mirë, edhe momentin që ai të rrëfeu që kishte një smundje, më pas edhe për gënjeshtrimin e smundjes. Tani që je më e ftohtë, si e shikon atë situatë? Unë nuk e kuptoj pse po fokusohemi kaq shumë tek smundja, kur se ti ke qenë brenda dhe jashtë. Që nga dita e parë Luizi ka dhënë shumë për atë shtëpi dhe që në ditën e parë ai ka rënë në sy. Dhe çdo ditë të rrugtimit të tij, ai ka bërë gjithçka për mirë për lojën e tij dhe i ka shërbyer shumë mirë. Nëse do ta përkufizoja në një fjalë të gjithë lojën që Luizi ka bërë aty brenda, është one man show. Nuk shoh asnjë antagonist tjetër dhe mezi po pres të shtunë. Megji. Okej. Megji. Ina. Po, ajo që do thoja është që nuk po bëhet shumë e madhe dhe nuk është se ka ngelur njëri, por që ishte starti, vërtet është që ai ishte starti sepse ti nuk e di normalisht ke qenë izoluar. Jo, jo, flas për unë që ti ke qenë izoluar. Pra, ai ishte starti masiv se si Luisi mori dashurinë masive të gjithë popullsisë, ishte shtatë ndërkohë. Jam dakord me këtë. Ndërkohë, Merdian lutem ta përfundoj. Ndërkohë, nga ana tjetër, unë nuk mund t'i vë faj reagimit të Kiarës brenda në shtëpi kur ndodhi ky moment, sepse normalisht ti lëndohesh kur kupton që një njeri të ka thënë një të pavërtetë dhe tani po zbulon diçka tjetër. Pra ndër reagimi Kiarës ishte një reagim normal në çift me partnerin. Lana njerëzore. Lana njerëzore. Kur ka nevojë më shumë njeriu për mbështetje? Kur është mirë apo kur është keq? Dhe ky ishte një test që bëri Luizi. Në momentin më të vështirë të tij, pati gjithë shpin kundra, absolutisht gjithë shpin. Jo të gjithë, jo. Unë nuk kam. Po ishte qëllimi i tij, pra. Dëgjoj. Ishte qëllimi i Luizit. Do doan faktisht edhe te aty që iku, se nuk e di pse iku nga studio, e la emisionin për gjithë. Te ishte, por nuk po ndiej mirë dhe vendosën ta. Ishte personi te cilin e ka akuzuar që ka gënjur publikun, ka mashtruar publikun, po te harron që është personi që është tallur me publikun më shumë se nga gjithë. Po mirë, nuk ka lidhje. Po jo, jo, ka lidhje. Si mund ta akuzoj njëri? Po do bëj krahasime, sepse nuk mund të bëj moral një njeri të cilin e ka bërë një gjë të tillë, një vitë gjysmë më parë. Ne analizën intelektuale jemi. Nuk ka, jo, unë sulmoj pra, sulmoj edhe Kiara për një gjë. Që unë do ta kuptoj. Sulmoj edhe Kiarën kur ka bërë pak a shumë shumë. Po nuk po flasim për te, tani. Okej. Po jo, po flas për fenomenin. Sepse njerëzit
cilët akuzojnë dike që ka mashtruar dhe ka gënjur publikun, po të pakten unë do të shikoj vetë njërë, e kam bërë këtë me publikun, jo, se kam bërë, kam drejt flas, po nuk mund flas unë që jam talur me njërës nga mosha 10 vjeç, dhejnë 90 vjeç që ku përnë qarë dashurria. Në qofë se ne jemi të dy gënjeshtar, fakti që ti gënjen nuk e bënë më pak të rënd ose të let, pra ne gënjim të dy. Ojo, po duke të më i kujdes që ku flas për gënjeshtën, sepse duke të mendojnë për as unë mendoj që tani është shumë vonë për të folur për penalizimin e Luisit në lojë. Pra jemi në një pikë që nuk mund të ketë, ndoshta në qofë se Luisit do kishte pasur oponentë të vërtet më përpara. Nuk po them për këtë pjesën që dim ne që u çmenturma, sepse normalisht personazhet që kanë qenë brenda nuk e kanë iden fare se çka ka ndodhur. Po mendoj që në momentin që do kishte oponentën e denjë përballë gjatë rrugtimit të tij, patjetër që mund të flisnin pastaj se çka mund ta bënte që ta humbte këtë Big Brother. Okej, okay, Mikela. Atëherë unë do të thosha pak tek pjesa më përpara duke i shohur që po i shohin e bëri gjithë gjën për t'u viktimizuar. Unë kam qenë në shtëpi atë ditë që ka ndodhur kjo situatë, kam shkuar te krevati i Luisit për ta pyetur dhe më ka thënë një fjalë me sy të përlotur: "Prit ditën kur do dalim dhe do marrësh vesh diçka." Nuk mendoj që ai njeriu është kaq aktor perfekt për të bërë atë fytyrë aq të trishtuar dhe për të qarë, sepse kemi parë se si e ka përballuar atë gjë. Ndoshta ati shpëtoi diçka pa dashje. Dhe unë vazhdoj të mendoj që ai ka diçka, Kiara ti mendon që Luizi ka diçka, ka një problem që ka bërë këtë gjë. Sepse një pyetje, ore një pyetje. Edhe unë jam një nga ato njerëz që po pres nga diçka shumë interesante që gjithkohë lidhur çdo gjë. Është interesante se gjithkohë Luizi thotë që çdo gjë është në kuadër të lojës e tjerë tjerë, pra Luizi dhe vetë pranon që shumë nga veprimet e tij janë vetëm në kuadër të lojës. Madje e kemi parë dhe në momente që jo ta mbaroj. Është parë në momente të tjera që ka thënë çdo gjë, unë nuk do isha kështu në jetën e përditshme, që unë nuk do bëja këtë, nuk do bëja atë. Dhe pikërisht në këtë pikë, po prapo. Këtë po them dhe unë. Mund ta mbaroj dashamirin apo do ta bëj me radhë? Do ta bëj me kronometër? Kjo është e bukur debati, pra që mos ta lëm. Jo, pra po më lë ta mbaroj mendimin. Shikojmë ato manikinë që mbarojnë edhe. Pra në momentin që tani për të sqaruar gjithçka, edhe kjo që të durojmë dhe fakti që Luizi do thotë diçka dhe amëndësimet që ai vërtet mund të ketë diçka, është thënë, edhe unë kam sërë thënë 100 herë që Luizi ka bërë analiza për këtë gjë. Nëse kjo deklaratë e Luizit ka qenë për vëmendje, bravo i qoftë se ja ka dalë. Pikërisht pse duhet. Kjo është, po të mos aludoj më që Luizi është i smur, se ka jetuar shtypa pranollës për 4 muaj. Në seriozitet, pastaj që mos aludoj. Pra shkosa ju përmisirni dhe po e një me... Ok, edhe ne du të alodojmë pas taj. Ndërkohë shumë e që dishme se si gjëra të sifikohen gjithmonë që janë në kuadrë të lojës, dhe kur vjen puna vetëm në këtë pikë njerëzit akoma diskutojnë që ndoshta nuk është në kuadrë të lojës. Pra doja të shkja, dhe nëse ka një problem Luizi, ka një mishë të huaj në hund, i cili nga kalën e pa gjumë gjithmonë me të gërritura, nuk falte fare, dhe pjesa më e madhe banorëve kanë dalë nga përgjumësia. Ja, pra mori Ina, një nga situatat që diskutohet më shumë në shtëpi dhe praktikisht në pjesën më të madhe të Prime-ve është marrëdhënia e Luizit me vajzat. Ti si aktiviste që del dhe flet gjithmonë për këtë temë, a është bullizues Luizi? Atëherë, unë kam shpjeguar, kam bërë dhe reagime në Instagram. Shikoj, më fal, theksojmë që Luizi ka dhe shumë fanë se vajza. Po. Pa tjetër, problemi maskilizmi në Shqipëri se mbështesin gratë jo burrat, kështu që kjo është pak po e sigurt. Ajo që ndodh është që të quhesh një që të quhet bullizëm një sjellje, duhet të ketë një person që bullizon, një audiencë që ndjek dhe bën punën e bullistit, pra vazhdon ta bëj atë që bën bullisti dhe një viktimë. Ajo që un kam parë te shumica e personazheve, përfshirë dhe Luisin, ka qenë agresioni i drejtuar në mënyrë direkte. Pra me fjalën bullizëm gjithashtu është abuzuar në mënyrë masive, sepse që të ketë bullizëm duhet të ketë një audiencë që po ndjek dhe po bën të njëjtën gjë. Patjetër që sjellja e Luisit ka qenë dhe vazhdon të mbetet agresive, ashtu si dhe ai thotë që është një lojtar që luan fort dhe ne kemi parë që të jetë agresive. Ka pasur deklarata seksiste nga ai, nga Kristi, që ishte edhe më të mërshme, që tha unë i shikoj femra vetëm si objekt seksual. Okej, okay, qëndrëm dhe Luizit. Po, dhe nga njërës... Së trajtua si herë... Ja, po e trajtoj unë tani, sepse unë duha të trajtoj më bëpjetja. Tani, Meridian, kjo është e vërteta. Ose, gjo, është një loj, nuk ka aty femër, mashku, seksizëm, është një loj, është një garë për mbijetes. Pa tjetër. Kur është puna për të mjetu, më falu, unë jam super egoist dhe nuk më intereson kë kam kra. A është femër apo mashku? Qështë kjo? Unë duhet fitoj. Start e finish.
Fal, Ina, tani, un po them gjë që ky po humbet lojën. Jo, më nuk e kam. Po them që nuk po bën lojën. Jo, mos e jo. Tani, në çështë është një deklaratë seksiste, është një deklaratë seksiste, unë nuk e shkruaj dot, nuk i vë dot një lule. Në lojën e ja fal që gjitha. Atëherë, në kuadrin e lojës, ja më thot mua që është seksist, është i dhunshëm ose është i ka këto jam dakord. Po tu brenda lojës nuk më intereson fare ti bën një pakt për fituar. Duhet bën një pakt fjalë se ti që ndërhyn kot në kot, pa më dëgjuar mua, çfarë them deri në fund. Po kjo nuk funksionon. Atëherë. Po ikun sensi asaj gjë. Do kemun do kemun një titër këtu në kuadër të lojës për Luisin që ti ta marrësh a priori që un po flas për lojën. Nëse ti mendon që un po jashtë ishte në kafe dhe u tregu seksist me një femër që kishte përballë tavolinë. E ofendoi. Unë nuk e di se çfarë bën tavolinë. Unë flas në kuadër të lojës për lojën. Tani mund të vazhdoj të flas për lojën. Loj për këtë gjë. Do që ti ke u ndihesh më mirë ta flasësh vetëm ti për Luisin. Pse ke komplekse që un po debatoj me ty? Se kam, nuk është kompleks, po do të ndihesh mbaroj një fjali deri nga fillimi deri në fund. Okej, se nuk mirë mbaroj një fjali nga fillimi deri në fund. Ti ti ke kamun. Në këtë gjë po ti e di shumë mirë tipin që kam unë, kështu që unë nuk kam as frikë as gjë që tema të që do mendoj. Po ju e di shumë mirë dhe tipin që kam unë dhe i mbu mikrofon apo dua që kanë këtë Ronaldo Sarka. Atëherë, patjetër që ka pasur deklarata seksiste që janë diskutuar edhe në studio. Të thuash në kuadrin e lojës dhe çdo gjë pranohet në lojë, patjetër që deri në një moment ti je justifikuar. Dhe mund ta përdorësh gjatë gjithë kohës që në kuadrin e lojës. Kjo nuk e bën më pak seksiste, më pak raciste, diçka që ti thua brenda shtëpisë së Big Brotherit. Ajo që ndodh, mendoj me personazhet brenda shtëpisë së Big Brotherit, nuk e kuptojnë shumë përgjegjësinë sociale, masivitetin për masat që ka marrë figura një personi. Ndoshta unë në një tavolinë mund të them diçka seksiste, raciste ose çfarëdo që. Jam komod se jam në shpirtime dhe në kushtet e izolimit, çdo njeriu është komod dhe nuk e ndjen. Nuk është se po jep një deklaratë për median dhe është i kujdesshëm në gjitha dimensionet. Kjo nuk do të thotë që aty nuk ka pasur deklarata seksiste. Kjo nuk do të thotë që un po them që ky është një njerëz seksist sepse kshu e pa shumë brenda shtëpisë. Në loj, ajo që ka ndodhur ka qenë që deklarata seksiste ka pasur, sulme agresive ka pasur nga vajza dhe nga djem. Dhe kjo është e vërteta, Meridian. Si të zhduk? Kjo është e vërteta. Okay, po. Ka shumë të zhbëj këtë. Si është duku ti seksisti në marrëdhënie me Kiarën? Atëherë, po, pa tjetër. Në marrëdhënie me Kiarën, Luisi më është dukur shumë i dashur. Luisi ka qenë shumë i përkujdesur ndaj Kiarës. Ka qenë mashkulli perfekt. A nuk është Kiara bie dakord me këtë gjë? Kiara është femër. Tani gjatë ishte sarkazëm o Meridian, po ka qenë më se tani. Ka qenë më dikos, ka qenë. Duhet i jepja Meridianit një win, kështu që e shikon që hesht me gjithë. Po fal vërtet, si e shikon? Okej, më fal, atëherë, meqense kjo ishte sarkazëm, si e shikon vërtet marrëdhënien e Kiarës me Luisin? Nuk ka çfarë të domethënë, vetëm jam mirë. Okej, Kiara, po. Në botë nuk ekziston mashkulli perfekt. Dhe sigurisht, në momentet e caktuara. Po më mëse ishte sarkazëm, bëra shaka. Jo, nuk. Se po analizoni gjë që përgjigje, po i kthej përgjigje. Është për dal nga situata, po s'ka problem. Nuk ekziston mashkulli perfekt. Të gjithë në përshtëpi apo të kishin një kamerë do xhiroje dhe do shihej gruaja që i thot burrit mos bëj këtë, mos vish atë, mos thuaj këtë, mos atë, sepse është normale të ndodhi kjo gjë. Ashtu ka ndodhur dhe gjatë lojës së Luizit. Ka qenë gjëra që unë s'kam qenë dakord, ja kam thënë, por ama e rëndësishme është mbi të gjitha që e kam vlerësuar dashurinë që ai djal ka treguar për mua që nga dita parë. E deri ditën e fundit. Dhe sa të rëndësishme më ka bërë të ndihem. Kjara, ti mendon që dashuria justifikon gjithçka? Udro? Ti mendon që dashuria justifikon gjithçka? Dashuria justifikon. Këtë mendon? Po. Okej. Okay. Unë mendoj që jo. Ndoshta prandaj ti po martohesh, unë jam beqara akoma. Ina, ti ke thënë që Luizi përfaqëson popullin shqiptar. Po. Se? Sepse pëlqejt masivisht. Ne mund të pëlqejmë vetëm të ngjashmit tan, është e pamundur që ne të jemi në një personazh që nuk është i ngjashëm me shumicën, të pëlqejt masivisht. Ku qëndrojnë rezervat e tua në lojën e Luizit? Ti tani sapo bërë edhe një ironi për marrëdhënien e Luizit me Kiarën, ndërkohë që në sytë të gjithë shqiptarëve Luizi po mund të jetë djali i përkujdesur me Meridianin, jo me marrëdhënien e Luizit me Kiarën. Ajo që është përdal nga situata, më sikur. Thjesht po ngacmoja Meridianin. Në shkodrante e përdorim ne ngjëra kur duam dalim nga situata, përdorim çik ironi dhe mendojmë se a mbyllëm kurën tjetër. Unë jam shkodrane, kështu që kisha për vetë dashnë, nuk thash ti. Do kem ndaj damar, do pjesë. Ina, çfarë nuk të pëlqen te loja e Luizit? Ku qëndrojnë rezervat e tua? Agresiviteti që ka pasur në lojë nuk më ka pëlqyer, patjetër që kjo e ka bërë dhe fitimtar siç duket, por unë nuk do ta zgjidhja një lojë aq agresive sa loja që ka bërë Luisi. Nuk më ka pëlqyer disa momente që ka justifikuar çfarëdo lloj gjëje me faktin që është brenda një loje,
Patjetër që nëse ne do themi çdo gjë është bërë në kuadër të lojës, ai është aty për ta fituar, është një logjikë që mua më ri, më qëndron. Është një gjë që unë nuk do ta bëja. Për shembull, në momentin që Kiara rrezikoi për të dalë, Luisi u betua që do dilte mas Kiarës. Dhe pastaj u tërhoq mbrapa fjalës së tij. Në këtë moment, patjetër, po nëse unë të them që do bëj një gjë dhe betohem për këtë gjë, ne ben kemi shqiptarët. Prandaj dhe ne betohemi. Po, në momentin që në këtë gjë betuar edhe unë, ne kisha thënë që ti s'na ka ndodhur absolutisht. Tani po them çfarë nuk më pëlqen mua, s'po e gjykoj, më po them çfarë nuk më pëlqen mua. Prandaj në këtë pikë pëlqen. Po nuk pëlqen, ma mund të mbëjtë një gjë, një veprim që s'më pëlqen, unë bëj dhe autoironi, bëj dhe autokritik, zgjidhje ka kjo gjëja. Nuk të ndodh ty që pra, e kufizon. Po them momentet që nuk më kanë pëlqyer mua në kuadër të lojës dhe që janë ndryshe nga ajo që unë jam. Je më i qet tani në këtë. Ka dhe një gjë në këtë Ky moment, jo, ky ka qenë një moment që mua nuk më ka ndëjtur mirë për mendimin tim. Pastaj një gjë tjetër që nuk më ka pëlqyer është paragjykimi që ndjente Luisi për tradhti. Patjetër kur pash vijën e jetës u preka, them të drejtën, me ka qenë një nga momentet që jam prekur më shumë në Big Brother me vijën e jetës së Luisit dhe absolutisht mori gjithë empatinë time. Aty kuptova dhe arsyen sepse gjatë gjithë kohës ishte në dyshim me Kristin, me Maestro, me njerëzit që krijoi misi, pra pavarësisht gjithë dashurisë që mund të ndjente për këta njerëz, ndjej edhe mbrojtja dhe frika, pra më shumë sikur sulmonte për të mbrojtur veten që mos të lëndohej nga këta njerëz, se sa sulmonte me negativitet, pra sulmi edhe ruajtja që bënte, që thoshte më mirë sa të ma fusi Maestro mua, po e bëj unë këtë gjë. Pra fillova aty mu plotësuan tablot. Sa më shumë kalon, aq më shumë tablot plotësohen sepse sjellja është e tillë. Por që është një sjellje që nuk më pëlqen, është një sjellje që nuk më pëlqen. Nuk kam çfarë të bëj për okay. Kjo ndodh zakonisht kur ti nuk ke më pëlqyeshmëri ka njerëzit, sepse ti gjaj ke testuar njerëzit që t'i janë vënë gjithë kundra, dhe në momentin më të vështira ti si kishe, sot që e kupton që je mirë i ke gjithë, dhe normalisht nuk ke pse ke më besim. Do dhe me njerëz që t'kan zhgënjur disa herë, sepse fakti që ai mund t'i merrte nga Olta, t'i kthente, t'i merrte, t'i kthente, absolutisht mund të ndikonte edhe në besueshmërinë, ndoshta unë mund ta bëj këtë gjë, ndoshta mund ta bëj dhe Olta këtë gjë. Por që lëndoi ato njerëz, i lëndoi. Nuk u lëndua vetëm më përpara, okay. Aty është lojë që njëri do lëndohet. Jo, absolutisht. Gjithë lëndohen kur dalin. Gjithë nuk duhet dalim nga shtëpia. Do të gjithë, ama kur dalin gjithë i ketë mërzitur. Ama ti jemi sikur 30 javë. Nëse do ishim 100% të ndershëm, as Luisi vetë që i ka numëruar vetë gabimet e veta dhe ka thënë njerëz, unë këto i kam për lojë. I ka thënë po themi ne. Ato për ta kuptuar po, okay. Po, ama me banorët e ka bërë në momentin që Luisi pranon, në momentin që Luisi pranon vetë, pse çe ka kaq vështirë nga mbështesi, ta kupton që ky njeri është njeri më valla. Ina, më fal, Meridian, Ina, ti më qenë se ke qenë në përputhje, si e ke parë Luizin në raport me gjithë debatin e përputhjes? Ah, për sa i përket mua debati përputhjen absolutisht tek unë nuk ka ardhur fare si prekje komenti aty personalisht. Komente si ai Luisit në profilin tim ka pasur pa fund, kështu që për mua është thjesht një standard aty që kam thënë përfaqësues shumë i mirë i gjithë pjesës më të madhe të popullit, kështu që personalisht nuk më preku. Ajo që më preku patjetër ishin reagimet që munguan nga Kiara, dhe këtë do ta them, pavarësisht që debati në studio, opinionistët ishin shumë agresiv, pra duhet kishin pasur një qasje tjetër në opinionin tim, sepse Kiara u duk sikur u sulmua nga të gjithë në atë moment, por do më kishte sigur, po. Mirë, mirë. Unë e di çfarë ndodhte në studio përballë edhe si del nga televizioni amplifikohet gjëja, e kam pak a shumë idenë çfarë mund të ketë ndodhur. Unë prisja reagim nga Kiara, ashtu si prisja reagim nga vajza, dhe ajo që dua të them dhe në nivelin e seksizmit, atë që thash, nëse dikush do të kishte kthyer përgjigje Luisit, Kristit tjetri në këto momente, ne vajzat dhe gratë jemi ato që i mbështesim këto sjellje. Pra mua do më pëlqente që Kiara, ashtu si që ka bërë gjithmonë që ka thënë Luis kujdes, Luis kujdes, Luis kujdes, e ka kujtuar dhe ka mbajtur atë balancën, mund kështë e bërë një ndëryje të është e o Luis, qëfar po thua, kujdes. Ishte ja, dinamika, mua, mendoj ishte dinamika momenti, që smujti me rrë. Do ishte momenti dur për Kiara të bënte një ndëryje duke kuptuar që Luis i... Unë isha të në gjithë me Kiara dhe kishte ekspresion. Dhe qëfar doloj deklaratet japë unë, mbas 4 ditësh ata puthen e përqafohen me njëri tjetrin. Absolutisht. Dhe bien poshtë të gjitha, kështu që në këtë moment di të gjitha Kiara. Ska më vlerë asgjë. Kiara, ma bëso. Të gjitha ata kanë ndërhyer me njëri tjetrin, kështu që unë personalisht them, ke bërë gjën më të mirë që s'ke ndërhyer,
sepse po njësoj do u kryzoje. Si ndërhyve, jo, nuk është çështje kryqëzimi, më kryzuar, pse nuk u puthe që ditën e parë. Nuk është çështje kryqëzimi, ku u puthe. Ti u kryzove pse nuk bëre këtë, ti u kryzove pse e bëre atë. E kuptova. Nuk e kam për ty na mos e këtë debatin personal. Jo, jo, e kam në përgjithësi, domethënë them shumë mirë që bëj që s'ke ndryshuar, që nuk e reaguar, sepse nëse ka njëri në këtë Big Brother që e kanë sulmuar, e kanë masakruar, e kanë sharp se u puth, e kanë sharp se u puth, është Kiara. Po, atëherë pikërisht këtu empatia është dhe më e madhe dhe pikërisht në momentin që Kiara është linçuar aq shumë, po nuk... ka dalë dhe është përballur me ato komente. A nuk e gjen me vend që unë si një viktim e kësaj gjëje, unë që e vuaj këtë gjë në shpinë, unë i them të dashurit tim, shiko, kujdese, ti nuk e ke idenë sa lëndon kjo gjëja. Unë personalisht nuk e gjej më me vend sepse e shiko që çfarë do bëj gjë që them. Po, ajo e ka kaluar vetë. Është më me vend. Është më me vend. Okej. Ndoshta do të ishte përball. Më miqësor përball, ndoshta do opinioni i Kiarës të shprehë. Unë për shkak të botë shaftë me Kiarën, do të thosh Arbana ka nevojë një mënyrë për Kiarën të isha jashtë shtëpisë. Ndodhi ky debati. Ndodhi e gjitha për emisionin, unë s'kam asnjë gjë emisionin sepse kam qenë opinionist aty, e di formatin, më pëlqen shumë si formati, po fakt keni qenë dhe ju fajtore që nganjëherë formati është përfolur. Më thuaj një çift që ka dalë. Më thuaj një çift që ka dalë nga ai format. Nuk është fara, do ta themi se është para gjykuar. Më thuaj një të ri që është martuar me dashurinë e parë. Atëherë pra, atëherë ato janë gjë që po shkojnë për ta shfryzuar formatin. Dëgjoj. Prandaj njerëzit i para gjykojnë ato çfarë janë. Të lutem se ti je njëri televiziv. Në qoftë se ti zgjedh që eksperiencën tënde ta bësh në televizion, absolutisht që një nga qëllimet është televizioni. Nuk po mos bëj si naiv. Atë po pse? Atë pse nuk thoni që okay, unë do bëjmë pjesë e këtij formati, por duhet promovojmë televizion. Po ti pse u bëre? Bëj dashuri, bëj tet, bëj atë. Më fal, dhe Kiara prandaj hyrim Big Brother dhe unë prandaj hyra me Putin dhe Mikela, kjo nuk diskutohet. Sa ti për ti hyr në botën e medias dhe të televizionit. Okej, se mbyllëm të diskutim. Në thelb ky ngelet një nga programet më të ndjekura nga gjithë shqiptarët, që gjithkush ka të drejtën e vet edhe ta shfrytëzojë si hapësirë. Po tani mund t'ia dëgjoj pak zërin Sabianit. Do të më kanë nga. Si? Do më kanë zërin si do. Jo, jo, e dua aty si çje, pastaj me këngë. Dua të më thuash pak me shë, me kë e sheh Luisin kok me kok në finale. Me asnjë. Me zotin. Do me thonë, është Luizi dhe sa shka më poshtë. Luizi ka 3 muaj që e ka fituar Big Brother. Teknikisht kjo është e pa mundur, Sabian, kështu që thuaj një emër, sa i do dali me një njeri, se teknikisht nuk e nëzirë do të vetëm e pas... A, me kërë shokë më kokë, më falë që nga të rogë. Me kë? Shdoj që tjetë pranë Luizi të është i umbur, po ndoshta Dea. Me Dean. Okej. Okay. Ndërko, Eni Sheu është duke na pritur me fansat e zjarë të Luizit, se mira është ata fansa ti dëgjojmë, se ndryshe askush nuk është i sigurt. Luizi! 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 Hello, Meridian, ku je ti? Entuziazmi është në top. Sidomos në këtë. Eni! Megi, në qovë se prisnit përbalje mes fansave, mes grupimeve të ndryshme që kanë kaluar në këtë studio, dua të them që përveç atyre që kanë ndodhur atyre debateve që ne i kemi transmetuar, kemi pasur gjatë mbrëmjes sot, i kam vënë edhe këta që janë të të njëjtës familje, Luiza Torët, Luizi kampion, kryefjala e tjerë me radhë, i kam provokuar në thonjza, i kam pyetur, më thoni, i them, 10 cilësi, 10 virtyte të Luizit dhe një të metë. Pa. Ta kaloj mikrofonin, je kurioze për t'i marrë vesh këto? Jam shumë kurioze, t'lutem. Luizi ka një zemër të bardhë. Okej, një. Është i gjithanshëm nga gjitha aspektet e jetës. Dy. Luizi, jemi me ty. Fenomeni i gjithë Big Brother. Katër. Kampion, Luizi kampion. Pes. Me kesh kontran, tana i ban. Si Luizi, si nuk bëtë tana. Me që i ban tana, atër nga ty, ku atë di, edhe të keqen. Si Luizi, Eli nuk bën më nana. Bravo! E përqafojmë fort, i urojmë fitore, bravo, dhe e duam për krah Kiarës. Okej, okay, Eni. Luizi normalisht ka shumë të mira që cilat ne nuk mund t'ja numërojmë. Meta e ti e vetme është ai më gjerasum personalisht gjithmonë në kuadrin të lojës. Luizi ngjason pak a shumë me profesorin në Kasa de Papel, po vetëm se i mungojnë syze, as i jom shumë. Forca Luizi! Okej, okay, Eni e mbyllim me këtë energji.
disa opinione, tani dua të të prezentoj një personaj që... Hajde Klodi këtu. E pyeta Klodin, që mënduria më e madhe që ke bërë për këtë njeri? Atere. Sa është ora, ka kaluar 12-ta, ma thuaj. Po. Eksplicite. Përvec se është këshill dhe për Kiarën, pse do themi? U bën 4 muaj Big Brother, 4 muaj gjys gati. Se ka prekur... Kemi arruar dhe burri një shpia. Duke u marrë vetëm 24 orë 24 me Luizin. Po Kiara që futet këtu? Tani, Kiara ke kujdes zemër se jemi tuftu për jashtë. Kështu që... Ta mbash fort djalin. Se duhet ta fitojë Luizin e Big Brother vin. Se është vetari më i mirë, më i fort. Nuk ka rritë asnjë këtë vetari. Burrin tëndë, veshët 4, sytë 4, ndylle, drynin. Do të ambyllu, po. Ndërko, më duhet falenderoj Ina Kolçakun dhe Meridiani që ishin me ne në këtë pjesë të tretë për diskutuar për Luizin. Ne do të ndjekim publicitet dhe do të rikthehemi në studio për të folur për finalistin e 4, Kris Dragot. I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh. Pourtant, elle me fait chier, originelle. Originelle. Oh, okay. Instead, I'm the master of my sea. Oh, formidable. Ku qenë kura dhe... Rapi në maskullor. Foli që qizi me goj. Dhe të përfite kjo mardhene që kemi ne, që probleme kërë? Se e shumtuar je bërë. Si, e shumtuar je bërë ti, jo. Këtu nuk do funksionoj, këtu... Dhe të shumë vështirë. Shumë vështirë. Ti duhet kryosh një identitet, ani që është pa varu nga kjo që ti më mërë. Qa shumë ti qenë nivelli lartë? Qonë për emisione ku ke 10 goca dhe fletë aty me ato goca? Unë kam një vitë në shumë. Kjo është nivelli jo. Po me ka në ngrohtë që ati ku je. Ti e një ignorant i korruptuar me ti s'ke shokë. Vazhdojti me këta komuniste këto gjanës, vazhdojti. Lindur në Greqi, ka jetuar në Belgjik, 32 vjeç, Kristi ka qenë një nga prurjet më interesante Big Brother dhe temi jo ashtu zakonshme për ne që jemi rritur dhe kemi jetuar në Shqipëri. Një e për një lidhje që kishte jashtë, pastaj për një tjetër që krijoi brenda, por që nuk eci. Ky është Kris Dragot, por para se të fillojmë ne në studio, Roberta Liaj. Enkas nga Belgjika, për Fan Club. Ky ishte Walk of Fame i Roberta Liaj, Roberto Lutem, ullu në vëndin e nderit. Ah, great. E nderit. Si, mirë. Mirë. Roberta Liaj, duat të kaloj me një... Falemderit njërë që ka artur nga Belgjika për në Fan Club, që të flasësh për djallin tëndë, ke që një nga mbështetjet më të zjarë të ti gjatë këti rukëtimi. Por para se të fillojnë për këtë, dua... Vërtet, kur të qikon ty, ka një shëmbëllëtyr shumë të madhe me Kristin. Dhe me thënë, njerëzit e diskutojnë shpesh dhe thonë që Kristi është baba i ti. E shikon këtë si diçka që Kristin e ndimon dhe mendojnë që është ajo që duhet të bëj, apo mendojnë që duhet të devijoj pak për të krijuar personajin e vetë, Kris Dragot, që ka qënë Big Brother, jo djali Roberta Liaj. Unë besoj që, e besoj thellësisht, që a thëmë tani, që Kristi është një version shumë i përmisuar imi, dhe duhet parë në këtë këndë vështërim evolucioni një fëmije. Po ta shofim jo si prind,
po edhe si qytetar të shohim ndryshimin dhe evoluimin se si ndryshojnë, do se si evoluojnë brezat, është mirë që fëmijët trashëgojnë dhe gjithmonë ka ndodhur kjo, vlerat dhe virtytet e prindve dhe ta çojnë ato më përpara. Pra jo fëmia të jetë komplet si sigurt të jetë djali i komshiut. Jetë një versioni. Po të jetë ai djali i babait vet ose i mamas, por version i përmirësuar sepse këtu justifikojmë dhe evolucionin shoqëror dhe human, se ndryshe s'ka se si të jetë. Kështu që Kristi absolutisht që më bën krenar në aspektin e të gjithë performancës që ka treguar aty, domthonë qytetarinë, qetësinë, logjikën, domthonë në të gjitha në gjithë momentin ka qenë shumë i qetë dhe ka përballuar situatat. Ndalemi pak tek një person tjetër që i është shtuar panelit, Flavio Çarri, gazetar. Faleminderit, faleminderit. Flavio, dua të ndalem tek ty si e ke parë lojën e Kristit, të rikujtojmë që Kristi ka dalë një herë nga shtëpia, pra publiku e ka nxjerrë dhe tani është në finala. Dgjoj, Kristi është e pa mundur të mos etiketohet si artikuluar. Por do shkoj komplet kundër rrym dhe do them që Kristi është antagonisti i madh i vërtet i Luizit dhe pavarësisht se janë aq të kundërt në pamjet e parë, unë mendoj dhe gjykoj se kanë përdorur dhe taktika të ngjashme. Kanë përdorur dhe një lojë të ngjashme në përmbajtje po shumë të kundërt në formë. Kështu që nuk mund të mohojmë që dhe fakti që është në finale tregon që është sigurisht një nga lojtarët më të fortë këtij edicioni, edhe pse nëse do i referoheshim vetëm gjykimit të publikut, ky rrugëtim do të ishte mbaruar pak më herët. Okej, Robert, dua të di lidhja jashtë e Kristit që është diskutuar shumë dhe si e shikon lidhjen e Kristit brenda në shtëpi me Casey, nëse mund ta quajmë lidhje, ne këtu kemi edhe Sabianin dhe Casey-n. Dhe unë e di që ka pasur shumë shkëndija gjatë gjithë këtij rrugëtimi dhe shpresoj që të kemi një komunikim qytetar dhe një përballje dinjitoze sepse erdhi fundi edhe e ritheksojmë, është një lojë. Jemi sinqert, unë nuk di lidhje jashtë të Kristit. Edhe nuk jam këtu për ta mbrojtur, është idiotësi ta mendoni dhe s'do doja fare të flisja për Kristin. Don erdha këtu i bindur që më takon si person publik për gjithë vokacionin tim si artist, po dhe si njeri publik. Me Flavion kemi eksperiencë miqësore prej shumë kohësh dhe kemi intervista kemi bërë pavarësisht në një konflikti. Korruptoj Flavio jo, me një fjalë. Jo, kemi edhe më njëf, duhet them, ndoshta edhe me Arditin kam pas përplasje. Kanë qenë në parim dhe me Arditin nuk kam pas njohje direkte, domethënë kanë qenë gjërat, po duhet them që kam një vokacion social i cili nuk më lejon fare të fokusohem tek Kristi si vlerë, sepse është djali im. Por te vlera pavarësisht personazhit. Kështu që këtë duhet ta theksoj mirë sepse është pozitë e vështirë ti jesh edhe prind edhe njëri që përbën mendim ose influencon me mendimin e vet. Unë ndjej përgjegjësi shoqërore të madhe që kohën televizive t'ia jap në favor të publikut. Kështu që publiku nuk e di, unë nuk di arsyet strategjitë e Kristit. Analiza që bëri Flavio çik më parë rreth analogjisë strategjike që kam përdorur ata më pëlqeu se kisha mendu se edhe Kristi mund të ketë domethënë me vlera të tjera të bërë një lojë interesante aty, por dua të them që strategjia e Kristit për mos të jetë transparent me të kaluarën e vet, edhe mua më ka çudit, them këtu, nuk ka treguar asgjë në asnjë nivel, gjë që unë për vetë time u çudita. Ka shumë gjëra për të thënë, por nuk i tha. Respekt për strategjinë e vet. Raportin me Casey-n dhe Sabianin brenda në shtëpi si e ke parë? Unë në raportin me Casey-n, të jemi sinqert, e pash nga ana e Kristit shumë sinqert. Për Casey-n në 2-3 raste që kanë qenë në intervista, kam pas mendim shumë pozitiv. Sjellja e Casey-t ka qenë shumë korrekte, shumë delikate dhe e kam thënë këtë në televizion shqiptar. Domethënë nuk më pëlqeu përfundimi i gjërave. Te Sabiani shof një prind që është më shumë se ç'duhet i interesuar për vajzën e vet. Nuk duhet ta paraqejojnë kuptimin se janë vetë prind kanë vajzë dhe ndoshta në një pozicion të tillë dhe unë do bëja diçka të tillë, se jemi shqiptar, jemi emocional, nuk mund t'i fshehim këto gjëra dhe do nuk kam ça të gjykoj aty, kupton, sepse gjërat shkojnë shumë mirë,
ndërmjet Kristit edhe Sabianit. Dhe u tregua, domethënë, një nivel shumë i lartë komunikimi, ndërkohë që është fakt që presioni ishte te Kristi, sepse Kristi ishte ai që do sfidoj. Kupton se të vi unë të flas me një djalë të ri, me staturën që kam unë, edhe me eksperiencën televizive, edhe me karrierën, edhe sigurisht ai do ai është që do trëmbet. Edhe ai që do shtypet vetë. Sepse të forca e prezencës dhe aura që kemi neve, që kemi eksperiencën, i bën ata të kompleksohen. Po Kristi provoi aty, domethënë, një sagjes, si thosh, një mençuri ose urtësi të pa shosh. E them këtë me gjithë, nuk e di, nëse ka seriozisht egzageroj, duhet ma thoni se jam shumë i hapur. Nuk kam problem të më thuash, domethënë, diçka që e ke kundra. Po e pash në këtë formë Kristin aty. Dhe më pëlqeu dhe më bëri shumë krenar për atë gjë. Okej. Të dëgjojmë pak Sabianin, pastaj do ndalemi tek Casey, meqense ti vetë përcaktove nga ana e Kristit paktën, kishte qenë diçka e sinqertë. Sabian, mendon se ke qenë një baba më i kujdesshëm se ç'duhet apo ke bërë atë që një babë, çdo baba do ta bënte? Në vështrimi mendoj se çdo baba mund ta bënte atë se edhe Berti. Nuk të dëgjoj, nuk të dëgjoj. Në vështrimi im besoj se çdo prind do ta bënte atë veprim. Paktën edhe Roberti sa po e tha një ditë. Nuk publiku nuk bëj dot dallimin që si ndihem unë për fëmijën tim, se kanë gjithmonë kanë mendime të ndryshme, kanë ndjeshmëri të ndryshme. U kam pasur afrimitet perfekt me Casey. Kemi rrugtuar, kemi si me rritur së bashkë, shumë nga ardhë jeta. Dhe në disa momente, unë nuk isha kundra Kristit, thjesht isha kundra fjalëve që dilnin për to ish lidhje, që prapa ajo nuk e penalizon si person, po që e penalizon dhe të ka që unë përshikoja me vajzën time. Në vajpa. Sepse çdo mashkull mund të ketë një, dy, tre, bile se e sjarova edhe me Kristin atë episodë aty brënda. Por, dy të them kaq. Kur flet emocioni, logjika stakohet e humbet radarin. Kështu që nuk duhet të gjikoni as i prind për veprimet që bën. Aq shumë kundra fëmijëve tyre. Gjithsesi, flas me respekt për Kristin, sepse edhe pas përfundimit të absolutisht njohjes tyre letë. Absolutisht, ne gabojmë çdo ditë, ne jemi gjithë të gabueshëm. E rëndësishme është që ne kishim një marrëdhënie shumë korrekte aty brenda, do nuk fola fare. U futa për të thënë shumë gjëra, nuk thash asgjë, bllokova. Mora një respekt që dhe unë ja vlerësova dhe ja ktheva me një monedhë. U largova nga i vend, si thash, kjo marrëdhënie që nga e sinqert, do vazhdoj. Me 2-3 porosi që unë nuk më pëlqenin, që e kishin shumë të thjeshtë për ta menjanuar atë gjë. Pastaj se si erdhi puna, si u renditin gjërat, e pa vetë publiku. Në momentin që dalun, fusin Lorencin aty me kuadrua ndryshe, mua më kishin kaptu kamerat si kur isha abitu që ishë fut Lorenci, si kur diçka e kurdisur. Edhe aty filloj të gjithë, aty filloj të gjithë krisja. Tani se kush e ka kurdisur këtë gjën, a ishte rastësi, këngelet për të parë. Mi tani në mund të thurim 100 komplote, kur jemi para gjithë Shqipërisë, sigurisht njerëzit do fillojnë të aludojnë për... Qëse mund të ndërhyj pak këtu, qëse mund të ndërhyj të qëse më lejoni, këtu çfarë është për të vënë re si standart social, si standart komunikimi publik, ose qoftë edhe personal, individual, në jetë, është një standart i shumë i lartë në momentin e prishjes së lidhjes, ku Kristi tregoi diçka, domethënë tregoi një dimension shumë të lartë uman. Ajo që është e vërteta kur dashurojmë një femër, një vajzë, kemi tendencën ta falim. Kemi tendencën t'ia japim lirinë e plotë, qoftë jemi qytetarë, jemi njerëz të mirë. Pra jo ta robërojmë, jo ta shfrytëzojmë. Pra po thua që Kristi u tërhoq sepse ndjeu që nuk u tërhoq Kristi. Tani Casey zgjodhi diçka, deklaroi, domethënë edhe nëpërmjet në background, në bisedat që ka bërë vetë, ka treguar që nuk ishte më interes, edhe është e drejta e vetë. Okay. As ka koment, po nga momenti këtu, madhështia është tek standardi një mashkulli që respekton totalisht dhe nuk bën asnjë koment as në prapa krave në asnjë mënyrë dhe mbron dhe s'thot asgjë për të mbrojtur dhe kur është abuzuar, kini parasysh u abuzuar rënd nga të tjerë aty për të fituar pikë që në syndim dolën ata keq, për të thënë që ti po e shfrytëzon. Aty s'kishte, besoj, as nga Casey më arsye për të shfrytëzuar. Lindi i gjë, e gjetën veten shumë mirë dhe shumë. Po Casey ka një arsye, në fakt që unë si vajzë e kuptoj shumë mirë sepse është distancuar nga Kristi.
Ajo arsye që kam thënë unë, që kam qef vëmendjen e tepërt. Kjo është një nga ato arsyet, po shikoj unë respektova shumë vendimin e Kristit. Se nuk kemi mësuar ne këtu në Shqipëri që çojmë një djalë që të respektoj vajzën edhe t'i lëra hapësirat e saj. Unë i thash nuk dua të vazhdoj. Më ndoshta kur të dalim jashtë do jetë më bukur, më ndryshe. Këtu nuk mundem, jam shumë konfuze, shumë gjëra. Dhe ai më tha, "Okej, në rregull, mund të rrim edhe si shok, ndoshta ishte pak e sikletshme, pastaj ndodhen këto gjërat e tjera." Por që unë mund të them që kam qenë shumë reale, publiku e ka parë këtë gjë. Unë që ditën e parë që kam hyrë aty brenda kam qenë 100% reale. Si në atë lidhje, në atë njohje. Do ta presësh me kënaqësi një mesazh nga Kristi në momentin që do dalim nga shtëpia? Unë kam thënë kur kam dalë, nëse më shkruan. Tani se di. Po ju të dy flisni një herë ti me Lorencin? Jo, më jemi thjesht okis, kemi ndonjë arsye. Unë e kam shpreh që unë s'kam hyrë me plan aty brenda as për kesin. Me gjithë respektin, as për Kristin. Unë kam hyrë për ta shijuar atë eksperiencë dhe për absolutisht për të ngrejt emrin tim si artist. Nëse do doja që, nëse isha fut me plan për atë gjëmë, besoj që do ta kisha menagju shumë ndryshe dhe ndoshta do e kisha përdorë. Po në vazhdim, bas ati prajmi është duk shumë qarë që unë kam zjetë mos e përdorë atë situatë. Unë kam kërku falje sepse jam unaj që kam folë dhe nuk du pavarësisht mos tendencës për dalë, dhe unë e kam shprej që s'doja dilte, është gabimi im që jam shprej atë në atë dhomë. Shku që mendoj që kurse si nuk as kam ndiku, edhe kam shprej që nuk mendoj që kam ndiku na jertë e mardhënja kesit me Kristin, as nuk kam pas në i tendencë për ndiku. Kesit me kam parë nga avërës, unë jam prindë, një shopë. Nuk besoj se do ishte këjë krisis, ka lidhje. Do shta Kristi pak ishte të reguar pak më ngulmus. Po me atë tolerancën e vetë, me atë edukatë që i ka dhëmë Berti, me atë background-in e vetë. Ti e ke vetë këtë? Unë jam pak është. E ke këtë t'i pare, po ja, kujtë e kam nga kujtë e kam suar kisi. Pra, duke penalizon djalin, se është shumë djali mirë. Po është e rezikshme të ngurë në shkëmë, si në show të tjilë, ku paragjikoshë, po insiston, ku të po faktor. Ja imponon dhe pak atë, që pse ke si... Jo, ideja është që aty është e rezikshme sepse të përdorin tjerët si faktor që shfrytëzon ti një vajzë. Edhe unë prandaj them që, jo se është djali im, po ishte i strategi e mirë, e respektueshme shumë. Edhe është mirë që ne t'jemi tolerant me njerëzit që i duam, pikër është t'i japim hapsirën që t'kërkon, dhe në momentin kër një vajzë thot që unë nuk vazhdoj dot me ty, në rase e ke dash, pikër ishtë do duash edhe këtë vendim. Po, jepi hapsirën që do, dhe është vazhdimi respektit që i dhe kohës dhe lojit mardhënës që ndërtua. Për ndryshe, imaginoj një mashkull që të qepet nga mbrava, që s'do të ndatë, pra është një mashkull që është në halë, që ishte aty sepse të shikon si interes. Edhe aji e ka gjenë të vështirë këtë ndarje, kurse një mashkull që kishte të komplet të sinqert, u kuptoj që Kristi u trondit në mënyrën, nuk e zheroj, nuk e administroj mirë kohën në atë periud, ishte i shqetsuar, nuk i kap të gjërat, edhe nuk është në habitatin e vetë njërë. Kristi do një habitat më me njërës që komunikojnë. Se sa me njërës që të shofin edhe do të fusin qimi spica, keq kuptime edhe mashtrime, do të shfrytëzojnë nga gjitha format. Ky nuk është ambienti Kristit, unë besoj që njerëzit kanë kuptu këtë. Dhe jam shumë happy që një profil i tillë djali vjen deri në finale. Jam i kënaqur jo vetëm për Kristin si Krist, por qoftë për Dejan si vajzë që dha një profil tjetër, edhe për çdo njeri, për çdo djalë ose vajzë të re që përfaqëson këtë model shoqëror, do ishte gjë e madhe për neve, sepse realiteti është i tillë. Flavio, ti si e shikon, çfarë mendon se mund ta penalizoj Kristin në lojën e vet për të fituar? Tu është paradoksi i asaj që thot veçanërisht Roberti, një gjë që më pëlqen te gjithë ky diskutimi, është se ngjan shumë me klubin e debatit, ku secili pavarësisht temës është i gatshëm ta mbrojë apo ta kundërshtojë një argument dhënë. Dhe në rastin e Kristit, thuhet që nuk është ambienti vet. E megjithatë, Kristi është aty. Padyshim, sigurisht. Pra është ambienti vet. Dhe i gjithë diskutimi është... Jo, nuk duhet të të kundërshtojmë, më falë, seriozisht. Thjesht po më ndërpretësh. Letërim në nivelin tonë shoqëror. Ne jemi miq, por ne jemi për pas ajër. Po jo, po kjo është e bukur. Duhet të them që ne jemi dhe këtu, po s'ka ambient jon.
do të them që është ti mund të jesh në një ambient që e zgjedh për arsye siç u tha më parë, Lorenci tha e zgjodha për të ngritur profilin tim artistik. Është ambienti jonë. Po nuk është ambienti vet ndoshta, zgjedh mos shkosh. Po ama është një shkallë që ti do e kalosh për të shkuar lart. Jo, jo, nuk atë të shpjegoj këndvështrimin. Është çështje faza. Le të ta shpjegoj këndvështrimin tim. Çështja është Kristi, un jam në thonjza kundër asaj që thot Roberti për Kristin. Patjetër që ka shumë drejtë, siç ka Sabiani për Kesin. Çështja është ne harrojmë një gjë kur përpiqemi të veshim me kaq shumë vlera dhe romanticitet edhe me sinonime dhe mbiemra. Harrojmë ta shohim pak më zhveshur dhe më thelb gjën. Ai është aty për të bërë lojën e vetë për të fituar. Dhe rrugës e kemi parë që edhe e ka ndryshuar strategjinë e vet. Edhe ka ndryshuar qasjen ndaj banorëve të tjerë, edhe ka bërë ato lojrat e vogla që bëjnë gjithë banorët aty. Por disa i konsiderojmë si manipulator, hizra, i tmerrshëm, i frikshëm apo lojtare, ndërsa disa jo, përpiqen. Jo, këtu se vetë fare, jo, se bisedën i nisi shumë shtrëm. Jo, i mirë. Ta mbaroj unë. Jo, më fal. Opinionin tim të shtrëm. Më fal. Jo, nuk e ke opinion, nuk mos përfito nga kjo. Themur, Kristi kur nuk krijoi një grup, Kristi kur nuk shantazhoi, kur nuk ofendoi, edhe pse duhet të ofendonte, se u ofendu shumë. Kristi u atakua dhe u akuzoi për shumë gjëra dhe i përballoi duke qenë i qet. Do Kristi kur nuk, jo, po më vjen shumë keq. Nuk përdori Kristi në asnjë rast as manipulimin. Kur, më jep një rast edhe unë jam dakord ta pranoj, s'ka problem fare, po s'manipuloi njëri Kristi dhe nuk shantazhoi njëri, nuk fiu njëri, nuk përpoq të bëj grupe. Dhe mbi gjitha Kristi nuk përdori mungesën e dinjitetit dhe në një debat në pishin me Luizin tha unë, pra asnjë arsye ose interes nuk shkel mbi dinjitetin tim dhe me veprimin që po bëj sot do ruaj dinjitetin tënd dhe dinjitetin tim. Kjo gjë unë nuk e harroj, se ishte një debat. Jo, ka shumë lidhje se kur flasim për temën është paralel. Ti po thua që po bën të njëjtat gjëra, pra po si ka bërë pra të njëjtat gjëra? Është paralel. Si më çaj me ka Kristi nuk erdhi duke thënë që un kam një smundje të rëndë dhe do të të mbushë. Dua, domethënë për të fituar nga situatat. Kristi nuk erdhi duke fut 1 milion gjëra argumenta të tjera. Kristi nuk... as nuk tha se kishte një të dashur apo. Kristi s'ka pas asnjë të dashur, kishte një njohje. Ta them këtë un me Kristi kishte një njohje, po ta them Kristi s'ka një foto me këtë femër, më thonë, gjeni një foto që ta nxjerrë ajo vet. Ne un nuk jam as një kesh nuk kishte. Po është turmë për të thënë. Ti the nuk di gjë. Po mesazhet që dolën në rrjet Robert. Unë e di që Kristi, ora Kristi është një djalë që mjef shumë vajza. Po ai ka përmendur vajza. Çfarë ka? Ai ka përmendur vetë, ka përmendur dhe emrin. Pak i vështirë të argumentoj. Po se ka pas një njohje që ai e di. A mund të më thuash se Robert, ti thua që mund të kesh një njohje, po unë se un fakti që unë si prind nuk e di, domethënë që është një fazë fillestare. Jo, nuk po të vëj në faj ty që nuk e di. Jo, sigurisht, nuk e kam aty. Ajo që them është që Kristi, pavarësisht të gjërave të mira, kulturës, edukatës, të tjerë të tjerë. Më falë që edhe të ndërprerë, më falë. Atër, përveç faktit që sigurisht i dim të mirat e Kristit, edukata, një shumë që rezonon kulturën europiane, i sakt, i artikuluar gjitha me radhë. Ajo që mua nuk më ka pëlqyer dhe ka qenë një ndër momentet që unë kam komentuar dhe mendoj që ai ka qenë le të themi ndër të vetmet momente që Kristi mund t'i ketë rëshkitur këmba, është momenti që unë mendoj se e ka përdorur deri diku lidhjen me Kesin vetëm për të ecur çik më tepër në lojë. Dhe kjo pse e mendoj kështu është sepse duke e ditur dhe duke e thënë në ditët e para të lojës se Kristi ka një lidhje jashtë, e ka thënë dhe emrin e gocës, sigurisht. Ata pranojnë Kesi që kishte një lidhje jashtë. Frizonte, ju e keni bërë këtë diskutim. Njohje dhe kemi diskutuar dhe kam thënë në momentin që ti do ndihesh rehat, mund ta flasim, asnjë problem. Dhe kjo gjë nuk u bë. Në fillim një megi të them tani, asnjë pse janë të gjitha këto kot. Kristi kishte një rast ta shfrytëzon me Kevinën. Dhe në asnjë rast nuk e dha vetën. Do të shohim çik edhe të gjykojmë çik në kontekstin e vet. Pra kishte dy të rastet. Ishte shumë herët, Kevina ishte akoma në fillim. Po flasim për një fest, tregoj dinjitet, as për lojë se përdori, as fare tha un kam një lidhje dhe ndoshta Kristi aty ka thënë nuk kam një lidhje për ta e qafe, nuk ishte femra që i pëlqente dhe nuk mund ta fynte dhe i tha me delikatesë nuk kam një lidhje. Po edhe kam një lidhje për të shmarrë. Robert, po Jorin. Po s'ka pra lidhje, mund të ishte njëjë. Njëjës diskut absolutisht që mund të jetë sepse besoj që po vajza në fjalë ka bërë deklarata dhe nuk besoj se ka bërë kot. Normal me se mori 30.000 followers. Bëri deklaratë. A jo për followers se bëri. Po për çfarë bëri mori 30.000 brenda 3 ditëve? Ai janë interesit. Po Kristi pse si mori 30.000? Po Kristi vetë si mori se nuk është profili ka aq i ulët sa të shfrytëzojë një situatë dhe ta uli vetë në atë nivel që e bëri ajo vajza. Robert, nuk ka gjë më të rëndë. Nuk ka gjë më të rëndë se kur ndahesh nga një njeri i cilin edhe sikur të kishin histori, ti ti nxjerrësh intimitetin. Kjo është e dënueshme në Evropë. Ti shkon në burg. Ktu jo. Ajo vajzë sot duhet të ishte thirrë në polici për të thënë ti s'ke thënë drejt apo s'ka. Ajo e bëri. Po e bëri në Shqipëri.
Pra ça nxori më që kishin akoma një dialog. Ora tipja, po të kishte një foto, pra do të kishte nxjerr, ja të them unë. Se ekziston më zotri në familjen ton fare. Ne i dim vajzat që ka njoft Kristi. Pra, s'ka se si unë kam shok okay. Kristin era. Robert, dua të di pak mendimin e Jorit, duke qenë se Jori ka pasur disa flirte shumë të këndshme në fakt me Kristin javën e fundit. Disa, më falë, disa flirte, shumë të këndshme. Jo, nuk ishin absolutisht filter, kështu, nuk po flirtoja me Kristin. Dijo, Kristi, unë jam afruar me Kristin në momentet e fundit, dy javët e fundit, dy tre javët e fundit, edhe në mënyrë shoqërore, ishin nga cmime, le themi në kuadër të lojës, okay. Edhe unë mendoj që Kristi është nga ana e romanceve, le të themi kështu, është stil europeo, i bie që nuk e ka atë si është këtu në Shqipëri respektin e madh për gocën, e kupton se ajo e kishte një lidhje, ajo e tha. Edhe fakti që pastaj e mohoi ka më thua që nuk e ndjen që Kristi është shumë respektues karshi jo. Vajzave. Njërën se si e perceptojnë disa persone, disa vajza, nuk është respektushëm. Po ne, si që tha Berti i parë, unë mendoj që është ekstremisht e respektushme, si do mos në atë format, si e respektoj Casey-n, kur Casey tha, unë nuk du, do me tha, nuk mendoj që është momenti për shtatëshëm, edhe Kristi zjedhi me respektu maksimalisht. Unë mendoj që vetëm respekt ka të regu Kristin mardhanje me femnat në të shpi. Edhe në momente që refuzoj me Kevinën, gjitha momente të tregu shumë i respektu shumë e vajzë. Okej, Nita. Të ishe më falë, themi një që të ishe më vajzë a jashtë, e të shikoja një skenë të tilë, më ndolëndohesha. Unë e kuptoj që mund të ishte një mardhënje e konsoliduar, ajo po. Po i kur u futa e tha, unë kam një lidhje jashtë, ta emrin, mua edhe kam biseduar edhe disa erë me Kristi më... Po tha që ishte një vajtë që jeton të jashtë, përëndaj kështë një mardhënje në distancë, për kështë. Përëndaj... E ka në botë qërë që... Edhe Nita, apropon me kokë, Nita ka bërë të një të bisedë me ty? Me gje, faktikisht po, na kemi qenë bashkë banor aty, kur Kristi ju ka tregu gjithve që ka një lidhje atje jashtë. Nuk po di tash apo flasim për lojën si çka ka bëu Kristi, apo për lidhjen që e ka pas, për shkak se lidhja është diçka personale. Mendoj që nuk më takon mu me e gjyku pse ka vepru ashtu. Ai e din këtë pjesë mas mirë qysh e menaxhon, është shumë... Mendoj që për faktin që ka vazhdu një pëlqim ose një njohje tjetër në shtëpi, Kristi e ka menaxhuat pjesën e vetë personale. Nuk jemi na ata që e gjykojmë atë pjesë. Po në lojë si e shikonë? Në lojë, e kom pa gjithmonë gëgjatë aftë në argumente, por kaqë. Qetësorë? Duhet të thoshja, Roberti foli shumë bukur, foli për një burë, Kristi është një burë, se është një djalë 32 vjeqë, pra nuk është një moshe vogël, dhe e thëndë vërtetën, si që kam parë në lidhjen e Kristi të pakëtën për mos bajtu një qëndrim të gjatë në raport me Kesin, më shumë ishte nxitur nga Luizi për të ndërtuar një kopje të dytë paralele për të kaluar kohën, dhe Kristi u gjenda aty rastësisht më shumë se sa e kishte me dëshirë. Kristi potencialisht meritonte, përderisa ne nuk jemi në finale, meritonte, ndoshta nuk ishte efi, nuk e meritonte efi një nga personashet, por Kristi për hirë të edhe bullizmit që mësoj gjatë rrugës e unë bisedova me të... Qëtë tonë e si ka nikur kunjat me efi? Po, jo se s'më ka ikë, në fakt, po për shikoj tamam argumentin, dhe biseda e fundi që kemë bërë me Kristin, kemi qenë në tavolin, e kam thënë qa kemi mësuar nga njëri tjetëri, në atë moment ne kishim trajtuar në fakt si bised, dhe Kristi tha që unë kam mësuar nga Luizi bullizmin, dhe unë i thash ty këj bullizm që nuk e kishe, do të duhet shumë në rrugë të Bruxellit, sepse do t'i është një element iri që ndoshta nuk do t'a doje kur t'a kishe, por në fund fundit Kristi është një burë, është një djalë 32 vjeqë, është një djalë i pjekur. Për ta përmbyllur, a mund fitoj një konkurent si Krist Dragot, Big Brother VIP në Shqipëri? Ja. Po ta them shkurt jo, sepse edhe nëse në thelbë ka çdo trajt shqiptari, publiku nuk e gjen veten ke ai dhe ai nuk e gjen veten tek publiku, kështu që s'ka lidhje. Ne fitojmë. Unë jam shumë dakord. Ndryshe mendojnë fansat e Kristit. Shiko, këtu do të shtoj një gjopë falë, ka i gjë për të shtukë. Se kemi e një sheon, që puna i begenis, fansat. Po jo, këtu ka shumë rëndësi, po më falë, këtu ka shumë rëndësi, sepse është shumë e saktë që farë tha.
sepse ma ndërpreu duke qenë problem, imagjino. Big Brother VIP 2 e fiton qytetaria Kriste. E kundërta. E Nisheu! Dolë jashtë. Megi. Jemi futur në të thella aty në studio, po uroj dhe shpresoj ta ndryshojmë pak atmosferën me gjithë entuziazmin që na karakterizon këtu në zonën e fansave. Shpejt e shpejt, dua të marr dy opinione. Kam një vajzë shumë të re që pëlqen Kristin dhe është fanse e saj dhe një ti dhe një zonjë gjithashtu shumë e zjarrt. Zonjë, ti shkrua në pankartën tënde e fiton qytetaria Kristi. Po, Kristi do fitoj, e ka meritu finalin edhe do fitoj Big Brother, sepse është djali më i qytetëruar, më i kulturuar, është vjen nga një familje artistash, bën babat të ngjaj. Nëse do kishe, ti e shumë e re e vogël. Nëse do kishe një të dashur, do e preferoj e pa dyshin si Kristi. Pa tjetër. Qëfar të pëlqen, nga 2-3 cilësi që të pëlqen si mashku? Kristi ka një argument shumë të fortë që çdo njeri që konkurentët e Big Brother, shumica nuk e kanë treguar argumentin e fortë që kanë pasur, dhe ai ka bërë një... Ti do debatoje me një të dashur si Kristi. Pa tjetër. Do flisje. Po. Ai ka treguar që me lojë të pasur mund të arrihet edhe në finale, edhe pa bër intriga, me lojë të pasur dhe shumë edukatë. Yes. Ja, Megi. Mes shumë statistikave ka përzgjedhur milionave miliardave klikimeve në YouTube, emrave tashmë të finalistëve që ndiqen dhe janë, siç e kemi treguar gjatë këtyre lidhjeve me fanzonën, më të preferuarit, ata që kanë bërë për vete gjithë shqiptarinë kudo që janë. Kam përzgjedhur të them qytetet top 5 qytetet që ndjekin më shumë, që kanë ndjekur prej fillimit gjatë këtij sezoni Big Brother VIP. Në maj janë Kuksi, Dibra, Shkodra, Gjirokastra dhe Korça. Tirana, kryeqyteti, renditet në vendin e 10 për nga shikueshmëria. Ndërko, qyteti që ndjek më pak Big Brother VIP, mund të gjeni? Është Vlora, i përshëndesim Vlonjatët, ndoshta në edicion në ardhshëm. Do t'jenë pak më të dhënë, qetësore ka me ty. Faleminderit Eno për këtë informacion, po mbi të gjitha duhet të përshëndes shumë, falenderoj, ke qenë mrekullueshme. Eni ti je mrekullueshme, faleminderit gjithë bashkëtarët të finalës të Fan Club. Ti përshëndes gjithmonë kënaqësi që ta ndaj me ty një eksperiencë. Faleminderit dhe fansave, ndërkohë dua të falenderoj dhe Robert Aliaj Dragot dhe Flavio Qarrin. Ndërkohë ne do të qëndrojmë me qënë se kemi dhe një paqe në heshtje mes Robertit dhe Sabianit, sepse Sabiani do performoj tani në skenë për kënaqësinë e gjithëve, po edhe tënden, Robert. Po pse nuk më pyete mua, jam unë dakord e pse kush e fiton Big Brother? Kush e fiton? Se ke këtë pyete, nuk më pyete. Ma thuaj, a je dakord? Shiko, qofse do të bazohemi... Unë nuk presë që ti do thuash djalim... Për 30 sekonda. Duhet fitoj. 30 sekonda. Jo, farë. Jo, nuk duhet të fitoj asë djalim asë njërë. Ta mbyllin Big Brother. Statusi Big Brother nga Endemol thot është një emision ku, po të theme fjalë Shqipë, përfajsohet gjitha kategorit sociale, tipologia e gjdo lojë kategorit sociale, dhe ku do të fitoj absolutisht, jo aji që do bëj manipulimin më të madhë, së është me i zotit bëj kombinime, bla bla, po do fitoj aji që përfajson një vlerë e cila do të bëj trend në shoqërinë që vjenë. Këtë e ke në statusin e Big Brotherit që... Po. Big Brother vërtet. Tani, qofse ne vim dhe adaptojmë të Big Brother për kushtet që jemi ne, unë nuk jam dako, se unë them që ne duhet marim një model të evropian dhe ta imponojmë si evropian. Robert! Për bërne një hap më para. Jo ta marim të deformojmë dhim, okej, ne do japim se njëzit unë këto. Ne do i tregojmë publiku shqiptar qëfar është ti është qytetar, se po duham të integrojmë në Evropa dhe... Robert, publiku shqiptar e ka vlerësuar se qëfar është ti është qytetar, sepse Kristi është edhe në finale. Po, jo nuk fola për Kristi, vjen shumë keq e përmend. Unë thash, Big Brotheri është ky dhe duhet fitoj qytetaria, ajo më provokoj të mendim. Pa tjetër, Kristi mund tjetë shembuli ideali asaj që le shembuli qytetarisë në duhet kemi në të ardhmen, por shqiptarët e kanë vlerësuar të gjë, pa tjetër. Kushtë do qoftë aty, absolutisht jo, së po them për Kristi, thash, nuk du të flasë për Kristi. Principi e shumë rëndësishëm të respektohet në këtë rast, që ne duham një model, unë jam prind, dhe si prind, absolutisht e gjuaj nga ekranit e televizorit për fëmijën tim të bëhet ky lloj morali, ku fiton njëri që është një pastor. Dhe nuk do të them seriozisht që kam këtë. Un kam një familje për cilën jam krenar dhe dua pikërisht të sjell të frymën e familjes time
dhe mund si shte të influencoj për këtë gjë. E kuptova, Robert, përveç se dhe mesazha shumë të mira, po më duket se kjo ishte edhe një tentativë jote ja për të marrë kohën televizive Sabianit. Po s'ka gjë që na ndalon të dëgjojmë këngën e Sabianit. Sabian, të ftoj në skenë se mua më futën gjunjë në këmbë. Faleminderit që ishit me ne dhe ruajtit entuziazmin deri në fund. Ndërkohë ajo që diskutojmë në fund tani që mbrëmja e finales po afron, është se cilat i parë duhet të ketë një fitues. Kjo është pyetja që gjithë i bëjmë vetes, pavarësisht gjithçka që kanë bërë banorët aty brenda dhe si e kanë treguar veten. Ne kemi fitues të Big Brother VIP ndër vite, të Big Brother ndër vite, m'falni. Me ne në studio për të folur se cilat duhet të jenë virtytet e një fituesi, Arber Zeka, ish fitues, Fotini Derxo, Arber Çepani, Qetësor Ferunaj. Faleminderit që jeni me ne në studio, ndërkohë në panel, përveç kryetarit tonë të Juris Ardit Shunit, kemi Zefina Hasanin, autore, dhe Ed Manushi, moderator, po mendoj që Ed Manushi mund të bëjë çdo gjë, jo vetëm moderimin. Mendoj që para se të fillojmë diskutimin, tipari kryesor që një fitues nuk duhet ta ketë, është të dorëzohet. Dhe për këtë arsye më vjen keq që e bëj prezantimin në këtë mënyrë, por me ne është Eva Alikaj. Eva Alikaj e ka lënë rrugtimin e saj në Big Brother, më saktë është përjashtuar nga gara, sepse ushtroi dhunë verbale brenda në shtëpi nga ndaj Luizit, histori e gjatë kjo.
por sot për herë të parë do të vi për një rrëfim ekskluziv këtu në Fan Club. Është Elsa, e preferuar e shqiptarëve e pallatit 176, por nuk e di nëse ti bie dakord me mua, Eva, a mund të themi që thjesht Big Brother VIP nuk është formati për ty? Unë mendoj që çdo eksperiencë, sado e pasuksesshme që është, ka diçka. Mëson diçka për veten, mëson për publikun, njeh njerëz të rinj. Unë jam shumë e kënaqur që njoha Anitën, Tanin edhe Beatin. Dhe u gëzova shumë që Tani është përsëri në Portokalli. Jam lutur, sinqerisht, dhe ju uroj shumë sukses. I ruan kontaktet me ta pas dalje, sepse ke qenë shumë e tërhequr? Nuk e di, nuk i kam takuar, të them të drejtën, por me tërmend, ndoshta Big Brother s'është për mua, paktën kështu rezultoi. Ndonse unë mendoj që nëse do kisha vazhduar, mund të isha interesante. Pa përmendur faktin që fillimisht unë mendoja që ndoshta do isha deri në katërshën finale. Jam shumë e sinqertë. A Eva, me këtë premtim që bëre, të paktën do doja unë të shija në Big Brother VIP 3. Edhe unë. Se në basë rrëftimi jote është ndërprerë aksidentalisht. Ti je shfaqur shumë e qetë, ke qenë e komunikueshme, pastaj një moment patë një shpërthim që ishte dhe arsyeja pse të penalizojnë nga loja. Tani, shumë njerëz mund mos e din, por ti ke humbur babai një muaj përpara se të bëheshe pjesë e shtëpisë Big Brother. A mendon se kjo ngarkesë emocionale ka ndikuar tek mënyra se si ti fillove të shije lojën apo në reagimet e tua? Sigurisht, por unë mendoj që edhe nuk e njeha lojën. Unë s'kam parë Big Brother, shumë pak, gjëra spontane. Dhe mendoj që në atë moment që unë dola, aty kuptova se si mund të kisha vepruar, si mund të isha sjellë. Kryesori është që duhet të jesh shumë i qetë njëherë. Unë di që më njëherë mbasi ndodhi ai incidenti, unë i kërkova të falë Luizit, i dhash dhe dorën, po për fatë keq dola. Unë nuk është si ka menduar keq për Luizin, si që dini, kur mendova që Luizi s'kishte faj, isha me të aty, mendova që ishte i pa drejt dhe ju përgjigja. Dhe t'ju them diçka, më erdhi shumë mirë që u përballa me të dhe nuk i bëra fresk, kur e dija, se unë kisha, sa po kisha ju gjithja, po thuaj se treqereku i Shqipëris e donë të Luizin. Aty reagova si që ndjeva, por, pa dyshim që është një lojtar karizmatik, ka dhënë shumë për Big Brother-in, është lodhur shumë, me të mirat edhe me të këqia që ka bërë, pa diskutim për mendimin tim është fituesi. Okej. Të mendoj unë. Ed Manushe, një personazh si Eva Alikaj, a mund të bëhet pjesë e Big Brother? Dhe a e do publiku një personazh si Eva Alikaj ta shohë në Big Brother? Për mendimin tim, Eva u bë personazh i Big Brother-it. Po, edhe pse shkoj. Por ky papi, profesor Parparim Kabo, i quen turbokapitalizm, në këtë turbokapitalizmin e sotën dhe në këtë situatën komerciale ku ne gjendemi sot, Eva do ketë pak vështirë të mbijetoj. Po, ke rast i Evës ka i gjithë shumë interesante, se Eva nuk u thith nga Big Brother-i. Në rast e gjithë të tjerët do një si njerës që edhe bledmane i Big Brother-it, Eva Likaj nuk është nga to që do quaj Eva Lia e Big Brother-it, po do është Eva Likaj vetën. Dhe kjo të regon rëndësin dhe forcen e madhe të një personajës si Eva Likaj, por ti the që parë që nuk ishte formati përstatëshëm. E ti di që Eva po bëje dashur atje për pos këti lapsusit që ndodhi me Luizin që realisht lidhet me atë që theti pak më parë. Eva vinde nga një situatë vështirë, sa kështë umbur tjatin, dhe do dashuri për ta mirë kuptuar, se vetëm kjo lapsus ishte. Kjo pjesa tjetër pasaj, Eva po bëj e dashur, si që ishte e dashur dherë në atë moment, prej Evës së teatrit dhe të filmit, po bëj edhe Eva e shpis. Po duesh edhe pa ko. Dhe me pa ko, Eva do e kështë dalin banë. Dalin të këfatis. Jemi njeri, unë kam një rubikë që gjithë, jemi lash të manush, po ne mburë e një. Atëherë, Zefina Asane, ti i ke kurorzuar në mos gaboj të gjithë këta në Big Brother? Jo, ata që kam kurorzuar unë nuk janë këtu. Oke, atëherë, nëse ti do kishe qënë, në qovë se Eva Alikaj do kishe qënë brënda një Big Brother-i në cilin autore je ti, qëfar do mendoje, qëfar do thoje për një personar si Eva Alikaj? Do isha pa diskutim shumë e lumëtur dhe do ndjesha shumë fat lume nëse një personar si Eva Alikaj do të tregon të interes dhe do ishte e gatshme të aprovon të këtë sfidë dhe këtë eksperiencë të re. Sepse Eva është ai fili lidhës që na lidhë gjithë kohët. Pra,
ne jemi rritur me Evën, me atë yllin që i kanë dritur në ball që në vitet e para të saj në kinematografi, dhe është ai filli lidhës, siç nisa ta them, që na lidh në gjithë kohët për të na kujtuar si kanë evoluar kohët. Çko kanë qenë atëherë dhe në çko kemi ardhur sot, çfarë vëmendje kishim atëherë, ku e kishim vëmendje dhe ku e kemi sot, dhe është për të vlerësuar guximi i një karakteri, mm-hmm. i një personazhi, i një profili si Eva që guxon për të provuar dhe këto sfidat okay. e reja. Pak rëndësi ka se si doli, mm-hmm. për mua e rëndësishme është që e hodhi atë hap, pra okay. e ka përceu atë portë që është porta e ferrit. Në të gjitha mm-hmm. kuptimet është porta e ferrit dhe ajo të pak të shkoj aty, duke e ditur shumë mirë që është në një kohë krejt të re që si përket dhe aq. Okay. Unë të them diçka, ajo që shumë të vetja është guximi, sepse unë isha pa filtra dhe doja të dija, më duan dhe kshu njerëzit, dhe rezulton që përsëri pjesa më e madhe më duan. Dhe nuk je gjë shumë e mirë. Dhe më e rëndësishme është që nuk je penduar për atë çfarë ke provuar. Kjo është më e bukur. Jo. Eva, me qënë se ke dal nga shtëpia dhe me siguri duhet kesh bërë një loj reflektimi, një loj autokritike për ta bërë, për ta zgjeruar diskutimin tani me gjithë tëftuarit që kemi në panel. Cila mendon ti se është një karakteristikë që duhet ketë fituese, që në pasë ty të mungon ta? Ose në pasë nuk patë mundësi ta shpalosër se... Durimi, humori, por për mua personalisht unë doja ta prekja këtë format, edhe për kuriozitetin që ka miliona njerëz e pëlqejnë. Mm-hmm. Ka mendime pozitive, ka që thonë, kishte edhe njerëz që thoshin pse hyret ti aty. Unë them ndoshta ishte një mendje shkrepje, po unë doja ta provoja. Për fat ndoshta e provova dhe shkurt dhe di domethën si duket jashtë, si duket brenda. Më pëlqen Shqipëria me të mirat, me të qira, tash kjo është Shqipëria. Dhe do ta mbartësh me shumë krenari, sido që të jetë rrugtimin tonë në Big Brother, tani dua ta di. Më falë, një publiku këtu, a mund kemi një duart rokitje shumë të madhe për t'i rikujtuar të gjithë këtyre fituesve të Big Brother në vite. Ti kujtojmë të gjithë emocionet që ata i kanë ndjerë ku kanë ardhur në këtë skenë. Ha, more, jeni fitues, ha? Më thoni tani çfarë duhet ketë një fitues, duhet ta filloj marë bërzeka, se më duke se këmë e gjithë ju kam folur. Megi, po tani fotinia dhe qëtësorin në cilësin e fituzve apo pjesëmarzve? Si i bje? Ne kemi fitues. Ha? A, fitues. Fitullin e kemi ne. Mbyllëm me banorë. Me para se gjithë pash... Takon përgjigja të parit se është njërë që i cili nga ka hap portat e të gjithve, dhe nga ka dhenë mundësin dhe guximin për të marrë një iniciativ të tilë. Okej. Okay. Që pa dashtë të ndërpres... Atëherë duhet. Okej, mirë ta dëgjojmë. Si mendon? Është gjithmonë Arbër... mirë të jesh i pari, kështu që po patjetër Arbër. Okej, hajde Arbër për Arbër, Arbër. Po më duket vetja se ata veteranë do. Është një eksperiencë shumë e bukur, intensive dhe duhet të kesh durimin dhe qetësinë për ta çuar deri në fund. Unë pak më parë po flisa edhe me qetësorin. Më duket me kalimin e viteve kanë ndryshuar shumë edhe formatin, ndoshta edhe çfarë kërkon publiku nga fituesi, por në çdo lloj formati, qetësia për të përballur diskutime, për të përballur atakime, sulme nga personazhe të ndryshëm brenda shtëpisë dhe për të ruajtur qetësinë dhe për të përgjigjur me qetësi, besoj se është shumë e rëndësishme, sepse ndodh si dhe rasti i Evës, ndodh që për një gjë shumë të vogël, për një fjalë mund të ndërpresësh një udhtim që mund të jetë shumë i gjatë mm-hmm. dhe njerëzit mund të të njohin krejt ndryshe. Pra, durimi për ta çuar gjën deri në fund, pastaj pak rëndësi ka, sepse ndonjëherë varet edhe se si është loja në një moment të caktuar, se çfarë do publiku në një moment të caktuar, mm-hmm. si vinë nominimet, pra jo çdo gjë ti e ke në dorë. Por ti ke në dorë që të shkosh bindshëm deri në fund, pra asaj që ti ke vënë qëllim vetes dhe të mundohesh të tregosh maksimumin nga karakteri jot. Okej. Okay. Arbër Zeka, aty të ka dalë emri, në dras të zezë, zgjuarësi, je futur në mes të garës, dole fitues, e vërtet ajo që aludon Luizi, që je treguar i zgjuar, i ke të qëndruar pranë lojtarit më të fort? Vërteta pak qëndrën më ndryshe. Unë jem fut 2 javë me Vones, që i bie kam qëndru mrena shpiz Big Brother 86 ditë. Mjaftushëm për një lojtarë më konsolidu, edhe nëse përkthej me terma mujori, bie 3 muj, pa 4 ditë.
Sa i përket Luizit, unë e di që a e ka thonë me Iden që tu pa një efi e cila po forcohet, edhe me Iden që mës të parakalojë në fund, i ka marrë masat preventive, tu tërhek një paralele mes asaj që ka ndodhë në edicionin tonë. Edhe po, është e pa diskutueshme që edicioni ku kum qenë unë ka qenë në kulme në shikueshmërisë dhe mban rekordet, kjo është e pa diskutueshme. Ndoshta edhe për faktin që mbahem mend si fituesi i parë i Kosovës edhe që i kum thyë ato tabut që nuk mund ta fitojë dikush nga. Nëse atëherë do kishin qenë rrjetet sociale kaq masive sa që janë sot, kaq të përdora, mendoj që do kishte thyer rekordin e shikueshmërisë që ka pasur Luiz Zeli? Unë deri tash me ato që i posedoj argumentet nga Top Channel, jam më i votuar deri tani si fituesi më i votuar në herë. Rekord, që po besoj në këtë vit mundet me te kalu Luizi pa diskutim. Në anën tjetër, unë thash, tu pa një rritje të madhe të efit, më do nuk thy, si me e votumja nga gjitha banorët që ishin dalë. E dyta, dule preferu me karshi Luizit me njëherë, dhe në fund shkojmë finale me votat e publikut e para. Tu pa një rritje dhe një pëlqyshmëri të jashtëzakonshme në publik, pse jo, një veprimi duhur, i matur i Luizit që ndoshta me evitu këtë pjesë edhe me mi thonë publiku që duhet votu në atën finale. Kështu që me pas sigur të fitoren, unë po besoj që nuk ka fitues tjetër, është i pa diskutushëm, e meriton fitoren edhe pse jo, ja uroj me shumë zemër me fitu. Okej, Ardi Çune, duhet jesh strateg për të fituar Big Brotherin? Ani, unë se kam fituar, kështu që... Me, duhet ta lidhja dhe me këtë, me qënë se ti vjen nga një eksperiencë Big Brotherin dhe nuk e fitove. Kuja gjen gabimin vetës? Shikat, është shumë komplekse, me thëmë drejtë. Unë nuk mendoj që ka një formulë që të jesh, le të themi, ai lojtari dinamik, energjik, të bësh drama, të bësh intriga dhe fiton, sepse ka patur dhe raste që s'kan fituar. Ka patur raste që ka fituar një personazh shumë i qetë, shumë i dashur etj etj. Kështu që mendoj nga viti në vit, duke qenë që edhe shijet e publikut ndryshojnë, të tilla janë edhe lojrat që bën brenda varësi si edhe të merr rryma e lojës. Kështu që pa diskutim që unë mendoj që akoma ka shpresë për njerëzit e sinqertë që vendosin të luajnë realisht siç janë dhe jashtë, por kam vënë re një tendencë për të pëlqyer më tepër personazhet që pastaj bëjnë më shumë, le të themi, dinamika, intriga në lojë, manipulime, janë më të shkathë, janë më strateg, rinë zgjuar më shumë, kapin çdo lëvizje, tentojnë të bëjnë lojra brenda shtëpisë dhe nuk janë siç është personazhi jashtë shtëpisë. Kështu që kam përshtypjen që duhet krijosh një profil të dyfisht, një personalitet të dyfisht për ta përdorur brenda lojës së Big Brotherit deri diku për të triumfuar. Me këtë nuk dua të them se këto që kanë përballë e kanë bërë, se ka qenë shumë kohë përpara. Nuk ka asgjë keq edhe nëse e kanë bërë, se pa diskutim. Po e themi, të bësh strategji, po të bësh intriga brenda një loje, në fund të ditës është reality show, është Big Brother, se vetë çojmë njerëz që han bukë dhe flen gjumë edhe dëgjojnë muzikë, nuk është aq interesante për publikun që e shikon. Pa diskutim, kështu që... Kushe kupton këtë logik, edhe i vendos pak në puna ato ingranajet e veta. Dua të di Ed Manushet, qëfar duan shqiptarët? Shqiptarët duan Megi Pojanin edhe Natën dhe të rojë një keqen ekselente. Se jo, realin, dhe doja të doja diçka për fan klabin, se po të shqipësha tani në vëmëndje, edhe fan klabin, se për Big Brotherin dhe për Primet kemi folur vazhdimisht, po fan klabin ka qenë spektakolar këtë vitë. Faleminderit. Për shkak të grupit, Sajmirit, regjizorit. Absolutisht, merite grupit. Prej ti dhe ti po. Ne që kemi parë gjithmonë në orën e drekës, ti shkëlqen dhe natën gjithmonë. Faleminderit. Kurse për ken Big Brother, çfarë duan shqiptarët? Shqiptarët duan një njeri që tregon që ka një sens mbijetesit siç e kanë ata në shtëpitë tyre, që e shohin tek Luizi. Duan të shohin një njeri që ka pasur një të vështirë, po ja ka dalë në bandë është luftarake, si ke rast i Efit. Duan të shofin atë të qunin, i në gjenua në vetë vete, i drejt për drejt, që gjithë që i thua e beson, si që është Kristi. Duan të shofin një si idea, që si që është jashtë, është dhe brënda shpisë. Që që është një eksperiment social, që ka një pjesë të shoqërisë, që është e gjithë Shqipëria në përshpia, aty brënda. Po ky si vjetëmi ka, shumë komercial, shumë e tha që panik, shumë rjetë social, dhe shof që çdo banor në atë hapin që bën, mendon shumë mirë follower, a gjithë të historit e tjera që është një gjë e madhe, dhe ditën që dalin se po shof që të sorin, thot që qyrë që dola, i duhet dhe një ave mirë, fotinia e kaloj, për të rikësy aty ku ishte, për qënë rehat, qëtë, dhe mos në pas të komplekse. Po, do pak po me këtë normalitet. Zepina, do të që të bëhet kjo analiza për që çfarë e bën fitues një lojtar, unë dua
të ndaj kohot atë që pak a shumë po e bënin dhe djemt. Big Brotheri para dhe pas epokës digitale, sepse teknologjia na ka ndikuar në shumë drejtime tjetër dhe sigurisht ndikon edhe në të orientimin e audiencës që çfarë duan dhe çfarë i tërheq më shumë. Dhe sigurisht dhe ndarjen e Big Brotherit me njerëz të zakonshëm të panjohur që marrin famën në Big Brother me Big Brother VIP. Pra, ndryshojnë dhe nuk mund kemi 2-3 kriterit të definuara se çfarë bën fituese, sepse ndryshojnë kohët, ndryshojnë dhe formatet pavarësisht se eksperimenti social mbetet po ai. Por ky eksperiment social shkon për të elaboruar shoqëritë në kohët që jetojnë. Ajo çfarë mbetet në të gjitha kohët, në të gjitha formatet, mendoj që është primare dhe pikë e fortë për çdo lojtar, është qartësia pse po shkon, pra pse po hyn, dhe dëshira pse duhet të shkoj aty. Duke qenë i qartë, i orientuar dhe duke pasur një dëshirë të madhe, ke edhe një motiv të madh për të duruar çdo gjë që hyn aty. Okej, ja të pyesim pak qetësorin, a ke thënë, unë do ta fitoj kur je bërë pjesë e Big Brotherit tënd? Po, sigurisht ajo ka qenë para, po doja në fillim të përgjigjesh arbërit të pesës, se ne kështu do t'i flasim njëri tjetrit, sorry njërshit, arbërit dyshit në numër serial. Edhe doja t'i thosha që ta kam qenë më i votuari, doja t'i kujtoja që publiku është si punë e prindit, i do të gjithë fëmijët njësoj dhe i thotë gjithë që ju dua më shumë se tjetri. Që dhe ty ashtu pas kanë thënë. Në ndoj se mërderi sa jemi fitues, në kam dashë me vërtet shumë, në kam votuar shumë për arsye të ndryshme, ndoshta për arsye të informacionit, ndoshta për arsye të emocionale, momentale që ka qenë epoka vjetore apo historike. Normalisht që një fitues i ka disa karakteristika, nuk mund t'ja përjashtosh. Një ndër kryesoret është aksion. Aksion dhe aksion cilësor. Ani, se si gjendet përballë personi që pson efektet e aksionit, kjo ka të bëjë edhe me probabilitetin e daljes mirë ose keq të personit që ndërton një aksion. Dhe kjo gjë e bën si personin që është përballë dhe personin që realizon aksionin, o të penalizohet o të favorizohet. Ndërkohë më duhet ju rikujtoj që The Grande Fratello në Itali ka fituar këtë sezon një vajzë e urtë, e edukuar. Mendoni që një stil i tillë, pra një vajzë e tillë mund të fitojë në Shqipëri? Ose një banor me këto karakteristika. Atjetër, në Big Brotherin 7 dhe të parin që më kam bërë, ka fituar pikërisht një vajzë që ishte pikërisht kjo vajza edukuar e urta, që nuk e pati atë aksionin e fort, nuk e pati atë debatin e fort, mbante ekuilibrat, luante në mënyrën e saj, ishte pjesë çdo dinamike. Por fitoj historia e saj, le të them. Patjetër, por jo vetëm historia, edhe mënyra se si ajo e, pra, ajo ishte heroina e heshtur, kishte një dhimbje të madhe, kishte një humbje të madhe në gjithë jetën e vetë, pra ta kesh nënën dhe mos ta kesh, dhe mos e ta kosh dot, por nuk luajti, nuk e trumpetoj shumë. Ajo bëri atë heroinën e heshtu që e kishte duruar dhimbjen, por gjithsesi ishte vajza edukuar, pra nëse do kishte këtë historinë, por do ishte vajza agresive, ndoshta nuk do t'i përplaseshin mirë të dyja këto faktor, kështu që fitoj një vajze mirë. Një nga faktorët që ndikon në lojë është edhe kasti i banorve që janë në shtëpi. Pra, nëse ti do kishim një kast tjetër aktorës... Së shërbi fitoj një femër, unë si jam 100% sigur që fiton Luizi. Po kush me ndonë se mund të fitoj? Ka dhe 4-5 ditë. Po, du të themë... Big Brotheri është formula më e që diqme. Kë shikon, kë do doje ti? Kë do doja una, po kë shikoj? Kë do doje dhe kë shikon? A ma se do në Sulimani. Flasim nga vajzat, pra këtë dojnë nga vajzat dhe këshikon. Do dojnë të Dea Michelle. Do dojnë Dea, do dojnë nga që do dojnë Dea. E ka të... Edhe jo, të fiton të një femër nuk e di pëse se do zbuste shumë situata. Jo detyrimisht Dea, po një femër, me që përbëjmë të ndarjen femër mashkull. Pra o Dea o e? Në fitje, për ta fituar një femër Big Brother, se këtu përshof, vetë Fotinin, në fakt, në ndër vite... Edhe në Vila, që ka qëtë në Vila. Ka vila, tani Big Brother... Shumita ka qënë meshku që ka fituar. Tani duhet të thënë, nuk është dhe gjinor, Garra nuk ka bazë gjinore. Armela Parova, po. Si? Garra nuk ka një bazë gjinore brënda në të. Jo. Ne shofim njëri tjetëri, se ne vim nga ju eksperiencë dhe mund t'ju sqarojmë disa gjëra. Ne nuk e shofim aspak njëri tjetëri në formë gjinore. Pra atje ne mund të vlazrojemi dhe të bëmi motre vla me njëri tjetrin. Jo, atëse duhet para aspekti gjinor, se cili prej tyre është një potencial që të na marri fitore nga duar. Aspekti gjinor shihet vetëm në pjesën e prurjeve. Pra,
djemt në Shqipëri dhe burrat e kanë shumë më të thjesht të shkojnë dhe të shprehin interesin dhe të duan të futen në një shtëpi Big Brotheri. Vajzat me gratë janë më të të requra. Pra, unë e shoh në aspektin audicioneve që ne kemi pas bërë për Big Brotherin. Ishte shumë e vështirë, pra nësa kishim elemente për të përzgjedhur nga djemt, pa fund, pra nuk dinim këtë zgjidhni më parë nga ata që ishin absolutisht të pranueshëm dhe që i plotësojnë të gjitha këto kriteret që kërkonim ne gjithë audicioneve, për vajza gjithmonë kemi qënë në kërkim, pra sepse nuk vinin, ishin të pakta. Kështu që në këtë aspekt ndikon, sepse të ke gjithmonë më shumë prurje nga gjinia juaj se sa nga vajzat. Në Big Brotherin e Arbër Çepanit që ka qenë i pari, ka qenë ndër të tjera dhe një Big Brother i trisht, se brënda në shpinë e Big Brotherit, u dha lajmi hidhur që themelusi Top Channel ndahet nga jeta. Dhe të më vjen në mendje këto 20 vite dhe ecuria e gjithë gjës, po e lidh Big Brotherin, do të thënë Big Brother është pak si jeta jonë. Dhe arritja e këtij suksesi të madh në këtë edicion, kur takoj njerëz në lagje, nuk është se ne paguim faturat e njerëzve, po kemi çu lumturi ke njerëzit në shpira. Dhe ne që jemi në këtë ndërmarrje, na bie barra që ta mbajmë stekën lart dhe po pas, po mbrava Big Brotherit, a do vazhdojmë të çojmë këtë lumturi në shtëpi? Kështu që ja kemi dalë në band dhe tani na bie barra të vazhdojmë këtë. Ardhur Zekan. Pasi që jemi do diskutu për tipare fituesi, unë besoj që ky edicion i dytë i Big Brother VIP Albania e ka pas një fituese që dul të shtunën. Ajo pa diskutim Nita, e cila ka dëshmuar që mundesh me shkututje, mundesh me qenë dashur të publikut, edhe pa fyr, edhe pa ofendu. Më thonë, me maturi. Kështu që unë sinqerisht, në qëfë se na erë jëmë një krenar, që vinë nga qyteti edhe kështu qyteti Kosovës Prishtina, është pikrisht më ka bo mundin Nita. Kështu në dijet e gjithë rinia në Kosovë. Dëshira e me madhe ka qenë me qenë Nita në finale, se duhet një vajzë me këto tipare me qenë pjesë e finales madhe. Por gjithsesi ajo ka lënë shumë gjurmë aty mëna. Mos na ndan Nitën se na përfaqësohet gjithë nga çikë. Absolutisht po, unë tash. Mos na mbani vetëm atje ke. Ja, por deri sa tash nga Prishtina, unë gjithmonë mendoj që okej, po me katër finalistët që janë brenda, kë shikon si konkurrencën më të madhe po themi të Luizit. Secili është vlerë shtuam aty. Por që një personalitet që mua ka pëlqyer, që ka treguar qytetrim, ka treguar edukat, maturi, është Kristi. Arbër Çepani, shumë shkurt, kush mendon se duhet ta fitojë Big Brother? Nuk është se kam një emër, por sigurisht e dua emër konkret. Luizi është lodhur shumë dhe kjo shihet qartë nga fillimi i fund. Unë Kristin e kam shumë për zemër, se ndër tjera e kam edhe në fis, e kam dhe kushuri dhe ka nderuar me qytetarinë e vet në këtë sens. Dea është një vajzë që ka patur një rritje gjatë gjithkohës dhe kjo është më e rëndësishme në Big Brother, kesh një rritje progresive. Efi është goqë danoqe, nëse të ta qëja këshu, por besoj se në fund ditës, nga gjithë për kraja që shof jashtë, besoj se Luizi do të fitoj. Okej, Zefina, një emër konkret shumë shpejt. Një emër konkret, nëse unë do të votoja dhe ndoshta do votoj, vota ime do shkoj për Kristin, pa diskutim. Okej. Sepse vlerësoj gjithë vlerat që ai ideal ka, edhe gjithmonë dua që njerëz që të motivohen njerëz të tillë që t'i afrohen një formati që gjithmonë paragjykohet, sikur mbledh jo më të mirët e shoqërisë. Kristi tregoi që është një nga më të mirët e shoqërisë tonë dhe që mbijetoi në këtë lloj xhurulldije që krijon shtëpia Big Brotherit. Por shumica e ka treguar deri tani se ku do shkoj, kështu që është, më duket që është e padiskutueshme që do jetë Luizi fitues, por nuk hiqet edhe mundësia e një çudie, një surprize që ndodh gjithmonë ose shpesh në formate të tilla. Okej. Okay. A di ti nuk po pyet se kush do të fitojë? Ndërkohë duat ndalën pak tek Eva, tani që eksperienca jote në Big Brother ka mbaruar, ke një projekt të ri, mbase diçka me cilën je angazhuar ose planifikon të angazhohesh në të ardhmen, ku ta shikojmë Eva Alikaj? Shpresoj shumë, unë po punoj vetë me një dramë dhe shpresoj shumë që të më shikoni atë. Okej. Okay. Mezi presim të shohim. Shumë suksese. Suksese dhe ju dhe shumë faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe ju. Është kjo finalja e Fan Clubit, Fan Clubi mbaroi. Unë jam e mërzitur, vërtet jam e mërzitur, se unë gjërat që bëj me shumë dëshirë dhe ka qenë për mua një eksperiencë shumë e bukur që e kam bërë me shumë dëshirë.
Ka qenë një staf fantastik që ka punuar për gjithë fan klubin dhe për cilë këto finale për ju. Faleminderit Ardi Çuni se ti ke qenë në vit të parë me mua. Faleminderit Sajmir Muzhaka, Aldi Gjani, Aneida, Irini, Endre. Një falenderim për gjithë ju që jeni tani mbrapa kamerave dhe punoni, që shqiptarët shikojnë dhe të kenë kontent të mirë dhe të knaqen. Me kënaqësi e them që Fan Club ka qenë një nga emisionet më të ndjekura në Top Channel pas Big Brother VIP. Jemi përpjekur të sjellim për ju materiale ekskluzive, ka qenë një punë e palodhur për të shkuar deri në fund këtij Big Brotheri. Me keqardhje, po dhe me shumë emocione, ju falenderoj që keni qenë me ne dhe për herë të parë dua të falenderoj dhe familjen time që më kanë ndjekur në çdo puntatë. Dhe kanë shoqëruar gjithmonë mesazhet e tyre me kritika. Faleminderit të gjithëve, ju duam shumë. Mos harroni të votoni dhe pak ditë kanë ngelur nga finalja e madhe. Bëhuni pjesë e këtij Big Brother VIP sepse vota juaj ka rëndësi. Nga unë Megi Pojani, shumë faleminderit. Ndërkohë, dua t'ju falenderoj absolutisht dhe ne do shihemi. Por një atmosferë e fundit në studio do të na vi nga Nita Latifi me një performance live dhe këtu mbyllet misioni im. Faleminderit, kujdes nga syri. Dashnia është me jepë me marë. Si e mar M'kelo m'dun më ngjur spektakolare. Kjo zemër thyme meriton medalje. Zemër më su bë ka qiriot. Vetë kun lun me ma gjith pikën e dot. Qatë shumë pëlqen. Sunday.